Olen içine filin yani. Sabit ne kalı var ki şimdi gez poleni. Havar sipse ya temperatur mu ilerdi ne kalı var. Sivyet kemi yufat ya kemi polen. Kjo është natyra. Edhe unë aty kam bletët me 4, 5, 3, më dhe në këtu variojnë, 3 deri në 5. Kanë agresivitet në pjellje në shpërndarje. Kam filluar stimulimi gati 15 ditë më herët, më përpara. Është domosdoshmëri absolute stimulimi nëse ke polen dhe ato bien, drejtërim duhet stimuluar. Gjitha ka një instinkt që nuk e cënon mjaltin e vullosur. Ata e cënon, kura jo arin në nivellet e larta të pjellshmërisë ose të shtimit kolonisë. Pra e ruan me fanatizm në këtë situata, nga mes një mes të mesit e mbrapa një rokastër, pjellon që ta ti heq dyllin, pra ta hap mjaltin e vullosur. Kështu që detyrimisht në këtë situata i detyruar të bësh stimulimin e bletëve. Shumë njerëz kanë përdorur edhe në gjirokastër gjatë dimrimit këto ushqime të thata. Unë nuk jam fare partizan e tyre, në absolute jo. Perëndia bletën nuk e ka bërë me dhëm, po e ka bërë që të pijë edhe ajo një si shpim në një amit, një freskuse me ato tubot plastike. Kjo është bleta, duhet të jemi njësoj si dhe ajo. Pra, duhet ta kopjojmë mirë biologjinë e saj që ta imitojmë si e duajmë. Kjo ushqime të thata që përdoren këto saros, glukos të that, normalisht mund ta përdoret, unë nuk jam kundra përdorimi dhe saj, po për ata bletar të cilët nuk janë treguar të vëmendshëm për ta ushqyer në kohën e dur bletën me shurupin e sheqerit, ata kanë përthuar me një fjalë dhe ngelen bletët gati-gati pa ushqim, a dimë, ro bura, blej, putu bletëve brënda, u mungoj dhe dhëmbët bletëve të shkretat, do një muaj të marrë njëra një kuti një kilogram, dhe sa një bletimi asot 3 litra shërbeti e edhe është në raportin, si shta dhe e i po, nuk jam në raportin 1 me 1.5, po të shkenë sërish është 6 me 4 raportin, pra 4 ujë, 6 sheqer. Në këto faza, më mbrava pasaj bet 1 me 1. 4 ujë, 6 pikë më falë. Për dhra? 4 ujë, 6 sheqer, 1 me 1.5 është. Si bie para për që shkash? A pjeston 6 me 4, sa bëjnë? 6 me 4, sa pjeston? A pjeston, e. A që i bjash? Mi, po në thash para për që 60% duhet me i fjallë. Para për që aty, po jo se ka në diferencë të madhe, 1.5 me atë 1.3 që më dalë mua. Më thane, respekte për ju, respekte për ju, ta që me që po bëjmë debat. Jo më shumë nga 60% është maksimalja e përdorimit, përdimërimin e bletës. Pra, gjithmonë këj raport përdoret përdimërim. Dësa në sezonë verës, fillon e halohet me fjallë. Gradualisht duke halluar dheri në 1 me 1, ose dhe 1 me 1.5, për në favor të ujit. Më mbrapa që të kopjojmë natyrën me fjallë, sa është dhe nektarin në ato situata. Kjo është, më thonë, ideja e ushqyres e stimulimit. Sigurisht, varet nga agresiviteti i shpërndarjes pjelljes, ka të bëjmë me temperaturën, ka të bëjmë me polenin, ka të bëjmë me koloninët të cilën ne e stimulojmë i bletët, jo njëra bletët dosa dhe sa do tjetra, sepse ka të bëjmë me ushtrin, pra ka të bëjmë me peshën, pesh kolonie kemi brënda. Që që diferencimi ushqimit duhet bërë, zdo njeri dhe zdo bletare bënë, unë jam mëse i bindur për këtë, po kjo si parim që trajtimi e bletet me stimulim duhet bërë me konceptin që ne asnjëherë nuk duhet të gjejmë polen kur hapim bletën. S'duhet gjejmë polen të depozituar. Dhe thot, kur nuk gjejmë polen të depozituar, në momentin që e stimulojmë, jemi okej me bletën. Në të kundër të në qofë, se në gjejmë depozit poleni, këtu kemi defekt ne. Nuk kemi përgjigjur raportit që kërkon bleta, thuaja, ushimi me polenin, pra nuk përputhen. Në këto rastet ka munges të ushqyërjes. Pra është një parim që
kur e shikon që kemi depozit punëri, do thotë që ne kemi bërë një gabim, se kemi ushqyer ose nuk e ushqim sa duhet. Kjo është një nga ato më praktikat e thjeshta që duhet parë dhe s'duhet pyetur, po që se kemi një situatë kësaj natyre. Para ashtu rastet ku mund të kesh probleme me mbretëreshë, ata unë them, unë marr si të mirë që jemi përpara bletëve të rregullta ose bletëve të mira. Kështu jemi në këtë situatë, jemi në Gjirokastër, nuk ka probleme, domethënë të tjera. Sigurisht ka pas dëm e goxha si vjet. Domethënë gjithandaj ka ankesa. Edhe unë kam pasur për herë të parë në historinë time o bëra dhe një nga ta burat që do në bisi a blet, ka që një vit te jeti vështirë, te jeti vështirë. Mundësia është që po të punosh më tepër, bletet s'ka pse të mbasin, për jashto rasteve, kur ke mbretëresha me defekte, dhe më thënë, kërësish mbretëreshat se muren, pse se muren mbretëreshat, jo të gjitha sigurisht, varet nga aftësia çdo kolonie, çdo kolonie është një individ më vetë, ka organizëm më vetë, më rezistent, jo rezistent, më i dobët. Po një nga çelësat që ne kemi humbur të këtij viti dhe vitin e kaluar është mungesa primaria, është mungesa e polenit dhe varroa. Pra të dyja janë dy shkaqet kryesore të humbjes së bletëve dhe kryesisht si sta njëri aty që dëgjova që gjeta një mbretëresh për jashtë. Tani, kjo është e zakonshme, shkon në zgjua dhe nuk e gjen bletën. Ikën mbretëresha nga zgjoj. Shkaku kryesor në këto situata është një sëmundje e saj e mbretërishës, sepse duke pas një koloni mjaft të dobët në vjesht, në shtator, tetor, ndor dhjetor, ka pak blet, janë blet të vjetra, ato, atyre u mungojnë ato gjendra speciale për të ushqyer mbretëreshën. Pra ngelet koloni e vjetër, mund kemi shumë bat bletërea, ato paksohen, mbretëreshat ngelen gati, pa ushqyer, që do ato ushqimi special, dhe normalisht këto dhe mbretëreshës, do së mune se zbën. Ky është domethënë një nga ato shkaqet thelbësore të eliminimit të mbretëreshave gjatë sezonit të 10 orëve të janarit, qoftë në dorë, qoftë në shkurt. Po, thash, edhe unë kam patur, më realisht kam pasur tre copë këtë vit, tre ble të cilat, për gjese që në mbretëreshat, asin problem tjetër nuk që, kuptohet, pasohet, kanë lidhur që nga vjeshta. Se dhe unë nuk i kam maritur do të gjitha bletët të kisha pe një niveli optimal, kjo dhe për shkak të situatës mjaft të vështirë të polenit për vitin e kaluar. Tome, i te imagjino është të kesh qitë në maj dhe të vishiu në pilim të nëndorit, është të thuash, po jetojmë në shkretin e Saharas, në fakt. Falenderoj pashën për diskutimin, e Luan, më mërama Luan. Përshëndetje, si gjithë. Mirë, faleminderit, ju e si jeni? Mirë, kalojmë këto. Na ka orë pranvera, pak si herët. Po, e? Pa, po, pak, po. Pse po thua? Ja, ma si vjetë është më e vonë pranvera. Flas për Kosovën, doktor? Në krasi me vitin e kaluar është... Flas për Kosovën, doktor unë? Jo, po, nuk e di pas e të kjo ka përqyshe. Po të kumë përqyshe. Na imi tregoj... Naimi na tregoj pak më herët për Udin, un mund të tregoj të njëjtën gjë për Bujarin, po ti shohësh bletë të tyre, ato janë jetojnë në një galaktik tjetër. Jo, si vetë ka polen më shumë nga vjaluar. Ne kemi këtë fat. Këtë fat. Naim, një pyetje kisha për Gjovalinin. Po, po. Desha ta pyesja edhe javën e kaluar edhe doktor Nelën, po Gjovalin e pa si them, të pyesësh doktorin është çik edhe doktori edhe Gjovalini thanë se nuk duhet të jep un i u jep vet banane bletve, që dy thanë se nuk duhet, nuk bën. Desha ta di arsye. Gjovalin? Jo, fola për qumshtin, me pyetën a bën qumsht tamel. E bën çesh. On thash, ka përmend banon. Po, jo, thash kam dëgjuar që fusin edhe banane. E pa sy. Un jam një nga ata, Gjovalin. Shumë bukur. Tani eksperjenca un këtu shpalosa ato çfarë di dhe çfarë kam kalu vet.
kupton. Kurse për qumështin, edhe nga sa kam lexu, qumështi duke qenë që përmban yndyrna, dreta nuk ka nevojë për yndyrna. Këtë klasë nga sa kam studiu, ke parasysh. Tani ja, këtu pas kemi dhe doktorin, profesor, ti mund të flasë më qartë këtu në këtë detim. Nëse nuk e keq kuptova, ju e thatë se ju e përdorni koncentrat në. Po. Që i bie se është magnezium. Dhe gjë. Kurse, ta them dhe arsyem, pse e them këtë. Bananja, si frut, përmban në 100 gram banane, ka 8% ose 27 mg koncentrat në, ose magnezium. Dhe në vete ka, po ashtu, 10%, flas gjithmonë në 100 gram banane, 8.7 mg vitamin C. Mos flasim për minerale tjera që përmban, si hekure, magneze, fosfore, postajume, sodiume, zinke. Jo, jam shumë okay me çfarë thoni. Por, jo se, organizme... edhe doktor Nelën e dëgjova duke thënë se du t'i fusim vitamin, këtë vitamin, atë vitamin, kurse bananja i ka gjitha, nuk e nevojë t'i fusësh një nga një, po... Për një gjëmë du të që, ne po flasim për një biologi të bletës, nuk po flasim për një organizm të njerëzit, kurdan, bleta ka një biologi tjetër nga organizmi njerëzit. Unë nuk e preshtim mundësin që them bananja nuk ka produkte... Nuk them që bananja nuk ka vitamina, nuk ka aminoacidin, nuk ka magnez, ke përësysh. Por, mënyra përvecimit dhe e tretjes nga bleta, a kupton, unë them që është pak e vështirë për bletën. Nuk them që bananja nuk është produkt, a kupton, po të përpunohet. Unë pyta për arsyen pyta, se unë kam... Tani, këtë vit, pas vetëm një... Vetëm për atyre tretje, unë vetëm për tretje flasë, nuk flasë për gjatë tjetër. Jo, për atë, unë e pyta për arsye. Luan, mund do të bëjë unë një ndërmjetësim? Po si, doktor, gjithë si. Po, ti më na përmëndë një pjesë të tabeles e Mendelejevit, për atë kimikatëve që ka nevoj bleta. Po pse do japësh banane orbur? Ke recepturë shumë të mirë në farmacej, pra ushime dhe gatshme, komplet të lëndë minerali që janë si pas biologjisë që ka nevoj bleta. Ska nevoj të marri, ta supozojmë, maksimumin në një përqëndrim solucioni, ta supozojmë potasiumin. Ajo ka nevoj për një të mitën pjesë të miligramit, ti fut në qenë fishin. Pse duhet ta bështi me bananen? Atere, po kjese këndërmon të ja për shkripra minerale dhe vitamina, shkenë sa ka punuar gogja, blej ato dhe jepi ato dhe skep se blej banane, dhe më lirë. E vodën shërbet, e pënda mamë sa dhe si duhet, por e pëtani drejt që e mori, dikush u jep misër, dikush u jep soj, dikush shkudun të ksharrat i vend bletët, dikush banane, ca e bëjmë bletën gati lop, ose e bëjmë pull për të prodhuar vez, ca di unë i zigo, e bëjmë derë për të shtuar pesh, por nuk ka logiko burat edhe, unë të pakten, nuk klasë nga vetja, po kam lezuar ja zakonin shumë, edhe kam lezuar dhe për ushqyshmërin e bletës. Nuk i rekomandon askush në botë. Ashtë është praktike e se cilit. Dakord, është, por shkenca nuk e pranon. Nuk do e thoja këtë, po nuk do t'hy në të diskutim. Është viti 7, viti 7 kë, që hymë tani, pas një muje pak do ju vë, pas një muje aty afërsisht do jetë koha, do ju vë bananët, është viti 7. Unë thashtë edhe një herë, unë flasë nga shkenca, praktika ka, nuk mund sa mështes do të, ka që dhe të them. Nuk e argumentoj do të në mërë absolute. Është një praktika jote, unë nuk ta moj, por unë nuk kam përësërisht nuk argumenta. Në regull jemi, po unë nuk më mërmenja se do të bëjmë në farmacia të përshtatjen atyre, gjithë atyre vitaminave, mineraleve. Ka bërë fabrikat më të mira. E kam bërë fabrikat më të mirat botë. Po nuk është një lojë, doktor, nga fabrika, sigur nga natyra. Nuk pangush me një dobe. O, Luan, po, që ko bananja si ka të gjithës asa do bletë, ta shqiru të jemi realistë.
Se ka pa banë ne, nuk kanë raporte që i do bleta ato. Pastaj përisa të los bananja. Pra ka dhe dru brënda, që është mbletën me dru. Që në thua që ka dhe celulos, pa përmëndë vetëm ato? Që nuk e thua, burë? Thua që ka dhe celulos, pa u shetë mbleta me dru, se celulos dru. Se shetë dhe dru, kashtë. Ja të ime ato u shetë. Unë për... për pa përmëndë vetëm ato të cilat ti i pëlqenë. Po duhet thënë dhe ato që realisht nuk janë të përshtashme problemet. Nuk unë gjem sot s'ka pasur asnjë problem. Është e kundërta. Ja cili është mendimi, ja cili është pozicioni jot, besoj unë me plan. Gjithsesi, se bleta një pjesë sa e nxjerr jashtë me bindurën, pra nuk e konsumon të bananën, po pa e vënë re ajo pjesërisht nxjerr të ato elemente që nuk i do nxjerr jashtë. Nuk kam kundërshtim. Pra nuk ka asë milion të gjithëm. Një pjesë nxjerr jashtë pa e konsumuar. Ajo rrugë vetë, nuk them. Sa për ato punimet shkencore që nxorre, e ndriti sa po publikoj është një nga ato që e preferojnë, ka shkrime që preferojnë t'i jepet bananja bletës. Unë të thash në mënyrë shkencore nuk e kam lexuar, në asnjë lloj literature shkencore. Si unë të thash një herë, e pranoj, thash që nuk mund të përdoret, por shkencërisht nuk e kam hasur kur kund. Dhe ta shpjegova çfarë përmbajtje ka përveç të tjerave. Për... praktikat janë praktika dhe unë s'mundem do të kuptojnë aspektin tënë, t'jem realist në i fjellë. Po në flasim, po të kësha lezuar mund të thosha dhe në një plus. S'më karën rastit të ndeshëm me t'ila gjëra. Po më karën rastit të ndeshëm e shumë njerës që u shenë me misër. Gjim një argument që do të përdoru misëri. Unë të dhe mund pëse përdorin, e mendojnë si zavendësus poleni, po nuk... Jo si zavendësus. E mendojnë, po sa është nuk e di. Po, s'ka fare të bëj me polenin. As ka asnjë element misli brenda të polenit. Poleni po, ka me shumicë, thuaja, pjesë të glukozë dhe sheqerit, po amidonit e këto, po që duhet një transformimin në përmjet fermenteve për ta kërë dërë atje, i bleta se realizon. Industria realizon, bleta e jo. Për ta këtesh në njëse shte. Njëse shte, a pas ta i këthejet në sheqerna. Po ato bëjnë në përmjet të këture fermenteve të mikrobik. Bleta si ka ato fermente mikrobik për ta këtyrë në sheqerna. Faleminderit, doktor, faleminderit, Gjovalin. Ju përshëndet. Suksese. Faleminderit, gjithashtu. Atëherë në Gjaviti, ka pat pas diçka të shtaj. Gjavit, edhe i veterineri nga Kosova, të në ndinjë Gjavit? Po, Po, nejma, po më dëgjën? Po, po më dëgjoj, shurna. Po, falënderit, përshëndes zotri Gjevalinin, një bleta shumë i sinqert. Kështu, disa herë do me thonë ke qashtja e ufëllës. U bo pytja të do me thonë lidhër me koncentrimin, do me thonë qëllimi i ufëllës në klasë është edhe në një farë mënyre preferoj gjithë këtyne bletrizëve, ta që kanë, do me thonë, faktikisht me pas një pH meter. Unë gjithmonë e kam përdor, edhe kur nuk kam përdor, për shambull, asë në zëvet, asë kur gjithë, se s'kun pas nevoj me përdor, se gjithmonë blete i kom bodo, me thonë, edhe analizat në nozema. Mirë po vetëm e kom bajt koncentrimin e pH-së. Do me thonë, gjithmonë e kom bajt për koncentrimin e pH-së, e kom pa që kur në nozema nuk kom pa të blete mija. Një farë mënyre nuk kom pa, do me thonë nuk kom pa nevoj me përdor nuk e noze vetë ose bana për nozema diçka. Se nuk kur nuk kom pa nozema, do me thonë në parkun tim. Mirë po, unë gjithmonë e kom përdor këtë, do me thonë, ufëllën, e kom përdor në 4% shë, dikur në kom përdor 180-200 litra dhe titra ujë. Se dhe i marglini kërkoj nga Gjovalini për qëndrimin, e vetëm këtu do është ta më lidhë. Faleminderit shumë, në të vetë. Faleminderit, faleminderit. Atëherë nuk po të qefë mi ju të rëku një video, me siguri ju ka dalë të shatje. Nëse a korniza, më të mloja sa të se në ajmë si ashtë pjezë e aftë të zash. Edhe pëse e në herët.
gotit se përse ka vesëm kornizën e mjaltit sipër, në logarit e se a korniza, ma të mloj e sa të se jeni ju këta. Edhe pjedi ashtë e mirë, nuk ashtë për hapë, më shumë e bira. Besë më shumë e mirë vidi, dhe që të mojnë kohë. Se o nëjmë si ashtë pjedi aftë të tash. Edhe pse e në heret, Sokol Nurin, a kjena këto? Sokol? Këtu jam, Naim, këtu mimrat, gjithë... Kjena? Mirë, përgjithësi mirë. Që më nënë për atë kornizën të cilin e shfaqa? Êshtë suksesi i mbretreshës? Një mbretreshë këmë mirë, ose... Ajo të regonë që kolonia është e mirë. Kolonia është... Ta që unë nuk e dinë në qëfar klime është... Si arrova emrin, falni. Detali aty në Itali nuk e di çfarë klime ka, por me sa pash un, Rudi, po, nuk e di çfarë klime është Rudi, por në Italinë e mesme po më duket se është. Ajo është për një mbretëresh të mirë, ajo pjellje është normale. Tash nuk e di a është normale tani në shkurt, për mua është këtu ku jam unë nuk e kam kur atë në këtë periudhë. Thash dhe njëherë varet si është klima. Pastaj e mira do ishte që të shihnim dhe madhësinë e kolonisë, jo vetëm një kornizë. Se në qoftë se pastaj ajo koloni është në katër korniza dhe ka një kornizë të tillë me pjellje, do të thotë që mbretëresha është shumë e mirë. Në qoftë se pastaj kolonia është me 7 korniza pjellje dhe Rudi na tregon kornizën më të mirë, atëherë është normale. Atëherë ja, me çapo shohun, kolo me çapo shoh ai ka aty të paktën 7 i ka të paktën 6 korniza me pjellje. Petrovnis. Apo pjellja s'ka pjellje. Për mendimin tim është normale, thjesht për mua është një çik shumë është më avancuar se sa unë prisja. Se jemi në shkurt apo jo, do të thënë e thash edhe një herë, nuk e di çka qen temperatura në Itali. Gjithçka varet nga temperatura. Unë një nivel të tillë të zhvillimit kolonisë këtu në Holland nuk e kam kur në këtë periudhë. Në të nëmë, shpatër. Këshu që... Në, e kanë lush. Nuk di që atë theme, edhe njerë, me të shikje pashtë, edhe që është normale. Në që fësë të ishte pasaj 3-4 korniza koloni, dhe të bëjsh krasimin asaj kornizë që pashtë me kolonin, atëre themë që mbretresh është super mbretresh. Por me të shikje pas që kolonia është e madhe, është normale, nuk ka zgjetë veçantë. Pa. Mirë se vërë të falenderoj shumë. Si keni kalu me erë, dhe më hanë pasoj e s'keni pasë? Ja, si e kemi kalu. Një natë në qikë si pa gjumë kemi kalu, po për një si mirë. Sot kime mjes pausë barë dita që në 7, mora makinën, unë njësa për këtë bletët, me zorë arrita se të rrugët ishin plot me degje, me trungje që kishin rënë nga era, mu desh të bia nga një rrugë dytësore tjetër që të shkoj e ke parku bletve, po shikyr zotit pazarar, kosherit ishin aty ku ishin, aty ku duheshin, të pa prekura, shumë degë si për kosherit, po prap të pa dëmtume. Shku që ja hodhëm të kse radhe. Zohem. Gjovalin, Sokolin e kena nga Tirana, e që jetën në Amsterdam, të Hollandisë. Mbarësi. Faleminderit Gjovalin dhe faleminderit që ndave me ne mënyrën tënde të bletimit jatë, po si mbashtron bletët. Sepse qëllimi këtyre emisioneve kjo është që të shpërndajmë praktikat tona. Me çfarë mendoj unë është që bletaria 60% ka parimet kryesore që janë të njëjtat për çdo bletar. Pastaj 40% që varet nga mënyra e bletarisë, mënyra se si mban bletë çdo bletar. Edhe diskutimet më të mëdha dhe kundërshtimet më të mëdha janë midis bletarëve me eksperiencë. Edhe këto diskutime dhe këto kundërshtime ndodhin tek ajo pjesë, tek ai 40% që të cilët ne i bëm ndryshe nga njëri tjetri. Por baza, parimet bazë 60% që është i njëjtë. Kjo është, pra, nuk, bletaria nuk është shkencë eksakte. Se cili ka metodën e vetë, edhe unë e respektoj shumë metodën tuaj dhe vlerësoj gatishmërinë tënde për të ndarë mënyrën tënde të bletimit. Faleminderit. Mirë.
Fatmir Maligjin, si e ke në sonde? Mirë, unë sot kam qenë tek biletet. I kom vendos ka një pogoqe edhe i kom kontrolu. Dikon kanë fillu që të deshta më kyç vezët e para të ikon. Po e potencoj vezët e para, dikon endes kanë fillu amat me boves. Do thot, për ata që vje që di, do thot, deri jamën e kalu me dikuj do prej shoku i kom dërgu foto me borë, ku kanë qenë porqet e mija me borë të mbulume. Do thot, gjendje ishte mirë, po me vezë, do thot, dikun ka fillu, dikun endes kanë fillu endes. Ta shka bot matutje në këti, ta shumë. Po shpresojmë për mirë. Gjendja u duke e mirë edhe pse nuk ka pjedje. Ato pjedje të Rudit apo të kujna ishin nëse arrim fund të marsit të kun ose në fillim brilit, jam i knaqën. Dhe të jem... Fund të brilit në kanë mirë është. Jo, fundi brilit është vonë, po fund të marsit ose fillim brilit, dhe dhe të jo normalë ato të këni, dhe më ajë zhvillim nuk është të ne. Faleminderit. Faleminderit Fatmir për diskutimin. Ka qef dikush të diskutoj, ta marr fjalën. Gzim Shehu. Edhe gzimin e kena pa të punu të blit. Mikrofonin gzim. Gzim Shehu, mikrofonin të lutem. Nuk dëgjohesh, e tash po. E kisha një pyetje edhe për Gjovalinin dhe për doktor Pashunin. Për problemin e qumshit në Bled. Që na nuri njeri nga themelusit e bletaris moderne shqiptare, nuk e disa njifet në Ulqin dhe në Kosovë. Kur të shtaj? Thot shprej mirë që na nuri themelus bletaris moderne në Shqipëri, nuk e disa njifet në Kosovë e në Malzi. A i thot tekstualisht këshu, për të ushqimi me qumësht, thot, bet në raportin, po e them këshu pak kuptushme, një gjys litri uj, gjys litri qumësht dhe një kilogram sheqer. Këshu shkruhet e profesor Kenani, Kenan Uri. Nuk e di tash, nuk e di esh në linjë doktor Pashuni, apo jo? Po. Ok, Gjovalinin dhe Pashunin, dhëtë janë. Unë e kam lexuar se kam qenë student i tij, ka qenë një teknologji ruse në fakt, e përdorimi i qumshit, për bletarin edhe rusët janë të zhvilluar, të jemi realist për biologjin, pas edhe bashkuara ta kanë qenë vënd të dytë, po sot me që duket, industria ka krijuar parametra të tjerë, më të sakë se sa qumështi, mbi fjela për të stimuluar bletët. Dhe prandaj, jo se ajo nuk mund të përdoret, por ka diçka të prisa që nuk i nevojtën bletës, mbi fjela, cilat janë. Në qofë se një qumësht milet me dorë, në momenti që ajo milet, minimalisht bërna në 1 mililitër qumësht, mund të gjejmë deri në 200.000 bakterje. Mund të arrijë dhe në 1 milion. Qofë se evonojmë qumshin të asupozojmë 8 orë, 10 orë dhe ti pasaj e përdorë. Një kosisht, mund të gjimë dhe në 200.000 qeliza somatike, qeliza të vdekurat të gjirit të cilat vazhdimisht ndërohen, rigenerohen për të prodhuar qumshin. Dhe ato kur milen, futen e qumësht. Po këto loj, këj është mish me i fjallë, që ne fusim në futet në qumësht. Që ka një logik me i fjallë, kur jenë puna këte shkenca, vijesh me disë dy momenteve. A realisht duhet ta përdorim ose jo? Nga një ranë, kure shikon që janë këto dy modele që thashun, trëmbesh. Nga kraun tjetër, ka vlera të shkëllqyra që mëshin, në kraun tjetër. Kështu që, shkenca e ka zhidur, themun, në më të nërat të tjera, që fëse kemi nevoj për proteina, ose për lënd minerale, ose për vitamina, për bledhët, i provon industria dhe e ka eliminuar dhe më thënë dhe një farmase këto loj modelesh të përdorimit të praktik që bëshin, po sot i ka realizuar shkenza, se jo të gjitha në kohën që ka qenë ish profesorim në vitet 70 dhe kur ka marua në Rusia i ka marua
Nuk e di rreth 55 ose 60. Shkenca e ecën sigurisht në 58-ën ka mbaruar profesor Kenani. Ë, mirë, dakor. Aty ka marrë edhe një edhe aty ka marrë edhe titullin ai mbas thua kur ka qenë student, ka mbrojtur një titull siç themi ne bachelora nga to master që janë sot analog mi fjalë, ka mbrojtur një student në Rusi. Dhe ka qenë, më thonë, i vetmi njeri i kompletuar në shkencën shqiptare për betarim, ka qenë vetëm ai. Jo, unë nuk kam çfarë shtoj para profesorit, a? Në imë. Jo, unë e lash evaziv me i fjallë, në kuptimi këtu ka një zgjedhje, që vetëm një gjithë, që duhet hequr i ndyra e qumshit. Dhe më thonë, në qofë se do përdore qumsh, nuk duhet marrë nga i shpis në fakt, po duhet marrë nga i fabrikave. Se ato, ato i heqin dhe ato që lizat, heqin dhe vrasin dhe bakterit, heqin dhe i ndyrën e tepër që e dëmton bletën, e ndyrën e tepër, e dëmton bletën. Unë të përdoret, do shta që më shi fabrikave, them unë, që kalone për filtra dhe një kosisht që sterilizohet. Ai mund të jeti në i farmase, edhe unë mund të apranoj që ai mund të përdoret. Nuk e di nëse... Po, po, të kuptova. Kuptova. Faleminderit shumë. Gzim Halimi, si të kjenë, vëlla? Në sigurisht i nxanun. Në smerë, mirë mama, në smerë. Nuk jam i nxanun, jam. A më qofe? Po, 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 tesh, po, tesh në të gjojish. Unë desha ta menja në fakt fjallën, desha të ta kundështonja pak Gjovalini, me që jemi tani në bisedë të lirë. Shumë normal, pse ja, se cili... Në lidhje me ujnë e vluar që zjenë ujnë dhe tërbetë. Unë mendoj që ujnë nuk duhet jetë i vluar, duhet jetë dhe në temperaturën 70 gradë, sepse ujnë në përberjen e ti përmban dhe bakterje, përmban edhe mikroorganizma tjera. Dhe duke vluar, ne bëjmë një ujë të vartë. Dhe më thënë, i shkatrojmë të gjitha këto bakterjet mira ose mikroorganizma që ndodhe në ujë. Këte kisha në, dhe më thënë, të parën, dërsa të dytën kisha diku nga një kolegë vetritës, si eri, ishte kërkoj të di bretresha ka edhur disa vezën të njëti qelizë. Nuk mendoj që më thëmë kjo mbretëresh është ere, se të mendoj shumë dhe kam bindje që ajo koloni vuan nga Nozema dhe Nozema ka prekur edhe mbretëresh. Më thëmë ajo mbretëresh duhet ndrojt dhe ajo koloni duhet më thëmë të luftojt Nozema në atë koloni. Kjo ishte ajo timja. Unë mësova nga kja si theti, mbretëresha cilë është e prekur nga Nozema lëshën shumë vezë në një qeli? Po, po, lëshën vezë më shumë qeli, lëshën 3-4. Dhe nuk e ka nga që, se kemi tuar shumë beta që shtojnë këtu, dhe thonë që nuk u ka numrin e dur të bletve, dhe pra të punë ajo jetë më shumë vezë, jo, ajo jetë nga që është prekur nga Nozema. Ndërsa për bletët nuk kam shkuar tani në Durrës, kur isha që në fillim të shkurtit, në datën e shkurt, kur kam hapur kolonitë e fundit, kam disa digustika atje, i kam çënuar atë gjitha, dhe pas, do të thënë, bleta ishte me 10 rrugë mizë, 10 rrugë e fuqishme fare, dhe më kishte ngelur pa ushqim. Nuk ishte dëmtuar, po do më nënë e kapa në konë, që ose do vinja 3-4 ditë më vonë, edhe mund t'ishte e prishur. E kisha dëshirë të vinja një javë për para, po nuk kisha patentën, edhe se kisha tërsa nxora patentën edhe. Edhe mendoj se tani ajo bletë, në më tenë që i bje gati tash i për 3 javë, kur shkoj unë, pa tjetër që mund t'jetë me 6 pjellje, dhe pjellje të ketë mbi 70% të kapë. Qëfar dojë ushqimit i dhe? Pagaç apo shërbet?
për momentin i vura i bogace, i thasha ti të shpisë, ti vitra i bogace tjetër pas 4-5 ditve, dhe kur të shkoj këtra, duhet të ndry pa tjetër, duhet t'ive 3-4 litra shërbet, dhe janë invertaz, do t'ive. Tërsa, në lidhje me këto vitamina, proteina, që mendoj, edhe për qumshin, edhe unë jam kundra, që jam përdorimit i qumshit, në shërbet. Pavarësi se ne nuk mund të kundështojmë, nuk kemi atë gritje të kundështojmë doktor Qenanin, të më dhenë mund të shuaj që një ish shkencëta, po është një ish shkencëta, ta një shkenca ka evoluar shumë, dhe aju nuk mund të qëndroj për 100 vjetë, për 200 vjetë të tjera në pedestar, nuk mund të qëndroj, pa tjetër që dalin shkencëta të ri, që mund t'ja edhin poshtë atë teori, ajo teori që... Kërës kishtë e laboratorë që mund t'i zbuloni të gjitha për besë. Meritët e kohës i kohë? Po, të kohës po. Ndërsa tani përshem kohë andryshonë. Laboratorë dalin të sofistikuar. Më them, dhe jam për atë që sa të përdorim qumshin përshem, më mirë po i përdorim ato që kanë zirë fabrika tani. Si shto dhe doktor Pashuri, i merë vitamina, proteina, ato që i duhet. Përshem, marim datin. Dati është të përbërësi që jedhim, dëmën që përmban plera organike, përmban potasin, fosforin, kaliumin e këto. Edhe e supozojmë, jedhim mollës dat, po kur po e kalojnë që këna bustia, jedhim mollës dat. Mirë, po nuk jedhim atë bazin që ka jo që do fosforin. Ja e dati, po nuk i kedhur fosforin, nuk e bras një gjë. E kam lidhje me banane. Banane mund t'ja veshë. Po nuk i ke për asgjën, sepse nuk i ke dhenë atë që duhet. Më thëmë, dapë quhet aju, arxojmë lek, mirë po nuk i kemi edhe fosforin mollës. Molla, kur e do fosforin tani, po do kaliumi kur të piqet, që zbukruajt ajo lëkura e mollës. Pra, do më thëmë, zdo gjë është me formë, me formë, edhe zdo gjë bëhet si pas atyre fabrikave që e nëzirin fabrika, tjo ti ta nëzirin në. Ka që kisha, pare të berit, një që ofse më kundështoni, më kundështoni. Po, ja, tani do të fillojmë. Pasoni është kja, ja është pasoni edhe kundështimi. Jo, argumentin e bëri shumë të bukur. Sa fjallë, si gëzimi mo. Pare minderit. Po në smirë, mirëmbrëma një herë. Mirëmbrëma dy herë, mirëmbrëma se dhe parës të është një herë, kështë që e lërë në zimë një herë. Masi kuj që na nuri qenë ka i prapambetur, si ka pas bletet atëherë në atë koha? Kanë qenë ma mirë se tash në këtë koha, po? Jo i prapambetur. Ja i prapambetur. Për kohën ka qenë shkencëtar, se ka patur titullin doktor. Po bletet, si ka pas bletet? A kanë qenë ma mirë atëherë matë mënyrën ati, apo me këtë mënyrën e këtyne shkencëtave të reja? A kanë mirë se atëherë? Kanë mirë se atëherë? Ka ndryshuar kohra. Shkencët e reja futon e laktozën, shkencët e reja po prishin genetikën e bletës, shkencët e reja po prishin gjithë natyren, që që aji ishte në një moment më të mirë të natyrës, profesorin që kam pasun. Pra, ka qenë një kohë më optimale për bletën, se sa sot. Po kjo nuk do të thotë që shkencët nuk ka esur për para, është logike. Edhe trektia ka hecë për para, dhe me thonë që limi është i apën për parësi disa preparateve që shiten, ma te përse sa të alonë më një natyrore. Jo, këtu në e thamë, shiko unë vetë si regull, jam shumë strikt, mund të vijem në vështërisi, mjaftë të më la të vendosë në gjithë të këbletat, qoftë dhe nga këto që unë shkenzëri që kuptoj që qëfarë duhet. Por në ka vënë i situatë, ka i të vështirë klima, sa që ka rrezik të gjithë po dorëzohemi për ballë natyrës që po tregohet jo vetëm me bletën, po me gjitha gjallësat dhe me njeriu njëkohësisht. Po tregohet e keqe. Kështu që në këto situata, kur nuk e shih që nga maj deri në tetor, ku ta gjysh polenin? Ka pas edhe para 50 viteve, edhe para 50 viteve, edhe para 30 viteve janë përsërit kohënat, se kohënat çdo 30 vit përsëriten. Edhe 1968 ka pas shi 6 muaj të ditë, po... Në smirë. Po ka qenë njënë 20 vjetë, o porë njënë 30 vjetë. Po kjo është gati vitë për vitë, po. Neve nga ka kapë për vitë. Po jore, vitë për vitë, o porë. Koa e më përparë, ka pasur
Ore, un kam një lumë në Gjirokastër. Nuk ka bërë një historinë, jam 17 vjeç. Nuk ka bërë vaki që lumi. Ka 3 vite rresht të kalohet në dimën, janë në anë shkurt. Ne e kalonim për herë të parë në këmbë në maj, në fund të majit. Ja, më, për ju gjithandaj shikojeni, më çbet me ujrat. Nuk e dinë se kena një lumë, ma e përrua atje. Ai se ekziston më të ishë bindër, për ka qeni vogël. Kur ka qenë ti, ai së është më sot. Pra është një ndryshim drastik i natyrës, i klimës. Unë duhet stoja diçka për Kenan Nurin, se e kam lexuar shumë dhe mund të them që për kohën kur jetoj, se i bie që studimi i ti dhe punet e ti janë afërsisht 70 vjeçare të vjetra. Për kohën kur ai jeton, ishte një ndër specialistët më të mirë në Shqipëri, por jo vetëm edhe më gjerë, edhe më gjerë. Ja, ashtu. Kenan Nuri ka mbajtur dy konferenca në Gjermani, më duket në 68-ën, 7, nuk e di, midis 68-ës dhe 72-shit. Mani Lindore. Nuk, no, di në Gjermani, nuk mbaj mend, nuk e di. Mani Lindore. Dhe di që është vlerësuar jashtëzakonisht. Tani që të krahasoni studimet e Kenan Nurit me kohën e sotme është një çik anakronike, sepse për shembull nuk mund të presim të njëjtën metodë trajtimi zëmre 70 vjet më parë me të njëjtën metodë të një trajtimi të një zëmre të smurë të një pa smundje të zemrës atëherë, kështu që prandaj tani kanë ardhur smundjet e zemrës. Kemi pra, të bëjmë këtë krahasim. Dua lutem të bëjmë krahasim diçka që nuk është natyrale. Tu ka ndërpreme të fjales, këtu ka debat parlamentar, nuk ka debat me dëgju. Ta përfundoj së kurri. Jo, jo, pa tjetër të ndërprese, se s'ka, dhe më thonë, këtu du të bëjmë... A zemë jetën janë pak kundërshtim me njëre tjetërën. Ma betë kafes këtu du të bëjmë, shtani. Dakor, në smirë, ke shumë drejtë në smirë. Atëherë që të kalim ke mua beti kafes, unë nuk i kam dhëmë bletë vequmësht edhe nuk do të ja bletë vequmësht. Asune. Ashtu. Tani, ideja, po të lexosh mirë që nanurin, ideja e qumshit është që të ndihmohet bleta me proteina, sepse qumshi ka proteina. Dhe një ndër kushtet kryesore që ai vinte për trajtimin me qumësh ishte që qumshi të iqet komplet i ndyra. Ashtu. Pra, ai ishte i ndërgjegjshëm për dëmet ose pasojat që kishte qumshi në sistemin tretës të bletëve. Jam dakord. Ashtu. Tani problemi po është teorinë. Jo, jo, teoria ekziston. Problemi është teoria ekziston biles, po ta lexoni mirë që na Nurin, që na Nuri edhe te, po ta lexoj edhe po ta rilexoj tani, un jam dakord në afërsisht 80% që ai thot, që ai ka shkruar 70 vite përpara. Po, po. Jam plotësisht dakord. Ato metoda ne do ishim rregull sot, e jo të përdorim preparate lloj-lloj që ka dalin tre. Ashtu. Tani problemi është, a janë më të aplikueshme ato metoda? Unë mendoj që jo. Fatkeqësisht, jo, sepse realiteti ka ndryshuar. Pra është në qike kohë që të diskutojmë për vlerën një personi për studime që ka bërë 70 vite për para. Pra atë kohë e ishte kokë, të mëndën ishte specialisti fushës, tamam. Tani urë kam qenë student, me sa më kujtohet, ka bërë dy nga studimet serioze të kohës, njëra ka qenë adoptimi i specieve të tjera të bletëve që të mund të përstateshin në Shqipëri. Ka qenë për të futur bletën e Kaukazit, me që ajo ka trompën më të gjatë nga bleta jonë, dhe së dyti tratativa për mbajtjen e bletës tonë kanikës me dy mbretëreshëra. Dhe ai ka dhënë, më në studimet e tij realisht në fjalë, janë definuar edhe sot që ne praktikisht nuk i bëjmë, ose de facto nuk janë. Pra, ndodhi me këtë konkluzion, që kjo lloj race nuk është fort e përshtatshme, pra është më shumë dështon se sa përfiton nga puni me dy mbretëreshëra. Që ai ka punuar goxha me vjen, unë kam dikur kur jam qenë student, kam pasur bibletën, edhe e mbaj mend si dhe sot. Njëkohësisht ai ka bërë tratativat për të futur specie të reja bletësh. Siç bëhet sot me vjen, po kuptohet jo me këto shkenca se si ishte. Jemi sot dhe ku ishim dje. Por, për ka qenë njëri shumë serios për bledhen. Doktor. Ka qenë, dhe më thonë, Tishtu. Kompetent. Të shtoj dhe të dytën dhe mbyllë. Mbaj mend që një bletar pyeti për një rast që kishte në koloni munges mbretreshe dhe munges pjellje, dhe kur i fuste
kornizë me pjellit thapur, nuk, ato nuk ndërtonin. Atyre unë e këshëlloj atë bletarin që ta kontrolloj prap kosherën, sepse jam i bindur që ka një mbretresh të virgjër, të vogël sa një, sa me një mizbledje dhe nuk e shikon dot. Po, po. Dhe kjo zakonisht ndodh në korik gusht. Tani, uroj që në zonën e ti të ketë meshkuj, dhe ajo blet e vogël, sa ajo mbretresh, sa do e vogël tjetë, do dalë, do fekondoj, do kthehet, do filloj pjellje. Por në qofë se s'ka filluar pjellje, ta kontrolloj dhe njerë, por ta kontrolloj me imtësi, sepse jam i sigur që e ka një mbretresh, mbretresha e vjetër, e madhja, është eliminuar, ose është zhdukur, ose është ka qenë smur, por deri sa ato nuk fillojnë të qibuk, mbretresh të rej do thotë që e ka brënda, e ka brënda një mbretresh. Kjo është këshilla ime. A ju s'ka nevojë bëni pyetje? Urdhëro? A ju s'ka nevojë bëni? Edhe ato mbretresha po nuk duan deri 25 ditë tani të fekondohen. Bën ta shpërndojmë pak bisedën se vetëm ju katër po bisedoni kështu që nëse ka mundësi. Kishte nuk kishte tjerë deri tani, po prandaj ne e mbajtëm bisedën. Nëse tjerë, në të merr, në të përgjithshme, domethënë nëse ka mundësi, domethënë për gjithë, jo për për njëri, domethënë edhe kështu, nëse është e mundur. Pak më pas mundësi të më falni, por më përpara përmendet Qumshtin. Kemi këtu domethënë prezant që ka për dorë edhe në fazën eksperimentale. Unë e kam përdorur 10 vitesh. Me çfarë ai që ka përdorur mund të na tregojë domethënë mënyrën që ka përdorur dhe se si ka përdorur? Mënyra ishte kjo, unë ju hithja, ju thash raporti, po e thjeshtoj, gjys kilo ujë, gjys litër ujë, gjys litër qumësh i hequr ajka dhe 1 kilogram sheqer. Kilogram sheqer. Dhe këte u ahithja nga 200 gram në darke bletve, pa atë e s'kishe u shtys, u avini me kavanoza këshu nga lartë. S'ka për të shtys nga të, kishe një vrimë në lartë në kapak, dhe u avini me kavanoza dhe e mernin mrekullisht. Sa kornis blet ishte ajo që se kemi mundësi? Unë u ahithja dhe gjithave. Uajithja të gjithave. Dhe po kishte një kështu një punë angari që do t'i laje të gjithë kavanozët, do t'i laje ato garzat, do t'i laje ditë për ditë, do t'i laje mirë. Ishte shumë po, me shumë angari. Gazim, problemi është domethënë që dalim një konkluzion të gjithë, domethënë tek sa i përket Qumshtit. Kur themi domethënë ke bër këtë recetë, ta themi. Dhe ke bërë me këtë formë. Unë ja kam lexuar profesor Qenanit. Po, dakord, dakord. Më kuptoj drejtun, ku duhet të dalun. Domethënë kjo ishte një recetë që ishte domethënë bazën e Qumshtit. E përdore domethënë Qumsht konsumi që ishte domethënë me sa përqindje kështu apo ajo siç e thoshte. Isha në fshat, më atë kohë ku kishte merja Qumshin nga dhip. Po. E përdoja Qumshin. Dhe në qëfar faze viti, do me thonë, ishte behar, dimër? Në prilë, sa kërë do në... Por si më lua, bledë do ku jam unë, në ku isha në shatu, do neve në prilë, i kemi pasur bletët të korniza pjellje në të. O gjenë, pa ju thotë, qumë është dhije, mo? A e kupton ku se qumë si dhijës? Profesor Pashuni e di çfarë vendi jam rritur unë. Po po, të kuptoj, të kuptoj. Qumshi i mirë, qumshi më i mirë. Ka më pak yndyr nga të gjithë. Po, po. Sepse këto recetat, domethënë, janë të ndryshme nga gjitha këto. Nga më të vjetrat janë ato të Rusisë, ke parasysh. Të paktën nga që di unë. Por sepse ka receta që janë me qumësht, ka receta që janë dhe me vezë brenda. Po, e përmend edhe vezën, i përmend profesor Qenani. Po, ke parasysh, që janë këto, të më thënë. Problemi është, më fali, problemi është, të më thënë, koha se kur vendoset, të më thënë, kjo është faza kur vendoset. Po, Gjergj, urdhëro. Përsa këto produkte nuk lejohen dhe janë produkte shazore, pse duhet të vazhdojmë me detaje duke diskutuar, duke argjuar po kaq shumë, sa kuptoj? Ti do ta përdorësh apo çfarë do më zbërthy? Ti pranësh, është faza sepse edhe unë e kam përdorur në fazën eksperimentale. Po pra, ne bëjmë eksperimente dhe s'dalim asgjë kundit. Problemi është se
këto janë produkte shasore, pse duhet përdoren këbleta? Kur literatura përdoren. Problemi është, shiko tani, problemi është sepse çdo bletar, domethënë themi realitetin, un jam më i riu këtu brenda në këtë grup dhe më fali për kohën që po marr. Jo, ora pse? Jo, jo, më kuptoni drejt, domethënë, është sepse secili në parkun e tina ka 1, 2 ose 5 blet që nuk avancojnë apo jo. Domethënë, var tek parku i secili. Dhe secili domethënë do gjetë recetën magjike që thotë se si ta dalim domethënë qoftë dimri që është më e vështirë ose vera e thatë në për zonat që janë më në jug. Dhe po përdorim shumë receta domethënë për këto bletë se si ku tek dhe shkaqet janë tjera. Mos ta analizojmë, domethënë i dim shkaqet, secili bletar i dim shkaqet që ka arrit një blet, ku ka arrit. Dhe nga ato që themi ne, është se këto bletë u japim këto receta. Nuk e di, atë po them unë që dikush e ka përdorur në behar, dikush thot në prill. Në prill domethënë është nuk është për tu eksperimentuar ajo, sepse ka polem, ka diçka. Ne po bëjmë fjalë për në faza të tjera që këto bletë nuk gjen jashtë diçka. Atë duhet ky është konkluzioni që do të xhiron. Diskutohet kjo tema e qumshit apo vetëm në ne shqiptarët? Po, jo e qumshit, po edhe të verdhës vezës. Po, e ka pas bo gjyshi, ose së rëgjyshi duhet a bëm dhe ne, se ka pas qenë mirë bleta. Po, që na nori e ka marru shkollën në Rusiore. Në Rusi, del vera, njësoj me Shqiprina, po... Po, misi, më falë, që e kujton Rusindi? Rusia ka qenë nga venet më zhvilluar dikur. Po. Edhe se ne sot nuk kemi institut, nuk kemi institut blede. Jo të diskutoj gëzimi, a e kupton apo jo? Jo, institut blede nuk kemi, po ne s'kemi as bletar, më kurçi do institutin ku s'ke bletar. Po po s'pat institut detyrimisht nuk ka bletar. Po rrish. Ne kemi një problem. Ka blet, ka blet gjithsesi instituti duhet se ka blet. Çdo bletar është profesor në vetën e vetë çarit, por çfarë duhet institutit? Vesi, ja, këtë unë përgjigjen atij Gjergji, se ti nuk bëj gjë. Ky humor. Po humor është më doktor, humor se ne jemi çesharak në vetveten, ne gënjejmë. Për çdo gjë. Jo, ti për humor e the, nuk të thash. Po vesi, për humor e the. Për humor dhe lexoj. Ora jam plotësisht dakord, për momentin ai ka qenë mbreti, në vitet 60 ka qenë mbreti. O i dashur. A i disa qena nërë kanë darë mas viteve 60. A i Mendelejevi që përmendi profesor Pashuni, i ka berë që në 1870 në atë tabelën që mësojmë në sot. Po pra, po, ndakord. Po një herë bota, nuk bota më, kurse këto bleta përparon. Bore, përparon. Kimia statike, biologjia është në zhvillim? Është në zhvillim, kimia nuk ndryshon. Po kimia nuk ndryshon, më ndakord. Po pra, së ndryshon, në statike kimia. Nësa biologia ndryshon, ecën, shkenca. Profesor, cila do qoftë rruga e elementit e përfitimit një substance, ajo një formulë ka dhe ato proteinat, nga qa do lloj rrugë që të fitohen, një formulë kanë. Mi bo, kanë mekanizma biologik shumë të... Një pjesë e madhe të rende nuk dhjen mekanizmat. Si kalon, si transformohen, si gjushtek, ndër shkenca nuk ka, edhe nuk do t'i zgjidhi, dhe për mira vjetë. O, visi, unë mendoj që profesor Qenani, qumshtin e ka propozuar që atëherë për dorët, sepse këtë e fundit kam filluar të ledzoj, se shumë, ka shumë universitete që bëjnë studime për momentin me, ose për, acidin laktik të bletët. Ora jam plotësisht dakord, Luan, mund studime janë pa a di sa qindra studime mund të jenë gjatë rrugëve ose janë hapat e parë të studimeve të tyre. Po pikërisht do të them janë në rrugë sipër dhe bëhet fjalë për acidin laktik. Dhe mund të ketë jam plotësisht dakord, po pse vëlla duhet me humor ne, jo po pse boni orë, ne nuk e dim çfarë ngarkesë ka pas bleta. I jepi qumësh sot. Un kam një zagar dhe po edhe dy herë qumësht ta mbyt barku më rrugës. Po më mund të ti juju më shani veshët mboni u mor po të shëbur. Po duhet pranojmë edhe sistemin që shpesh ja të them un kaq, kryesisht nuk përshtatej ose ishte e vështirë të futje element perëndimor në literaturën e asaj kohe. Dhe un kam qenë student,
do të jem realist me një fjalë, unë fati mirë në krahasim me klasën, më kam një orë anglishtën që herët, por unë vërtet lexoja dhe habitesha në raport me literaturën e lindore. Por kurrëse jo se kam qenë një studiues i madh, por kur mbinte rasti, do të thotë që ai qumshin atë kohë ka rekomanduar për hatër të këtyre që perëndimi i prodhonte, pra që kompensonte pjesët e lëndë minerale të mikroelementeve, të vitaminave, të proteinave. Ne në perëndim ose në Shqipëri ishte lindja nuk i kishte realizuar këto gjëra. Perëndimi jashtë shpejt. Po të jap një kurrëse jashtë temës së bletës. Doktor Pashuni. Ja ta mbaroj. Një pyetje. Një ndoshta edhe mund ta kesh arritur në institut, një Rustem Cani ka qenë person i cili mbante bletët në institut. Kjen dy. Po ky ishte këtë nga dy. Po njëri ishte kryesor nga ata, mund tani jemi ja kujtoj. Ishte një burr, një burr i gjatë. Jepte praktikën. Një burr zotni tash i shkëlqyer për bletët që ai, se fakt që nani vetëm punonte me bletë etiketuara, që bënte ato eksperimentet ose ato thuaja për shtatit që i nevojtesh. Ndërsa pjesën kryesore e mbante punëtori, një duket nga kam sa duket se ishte një burr zotni i shkëlqyer për bletët. Për konflikt. Ka qenë nga diku aty nga ato rrethinat e Kamzës, se çfarë quhen valia. Nga Kamza që nga Kamza që. E kam parë nga Kamza. Edhe kur tregonte, unë isha bashkë me shokun tim me Indritin, ku tregonte domethënë se si kishin përdor luftimin e varrotozës që është në atë kohë, me temperaturë, me nxehtësi, me avull, me lloj-lloj gjonash tik truni. Unë po them që qenani në atë kohë ka qenë nishi. Për kohën, gjithmonë për kohën. Patjetër. Sot koha ka ecur, qenani që asaj kohe të tjerë janë sot. Nuk diskutohet. Gjallet sot, po të ngjallet do të thotë që jeni sot. Jo, nuk shkon gjallë me librin e tij pastaj do të kemi radhë. Nuk shkon gjallë, shkon gjallë. I pushon zemra, i bin frak. Po ta lexoj dhe ta krasoj veten me ato çka thon në shumë pjesë do ta djopish mend, po do thot drejt që e mori. Kush kam gjallë? Kenca ja sa kur shumë. Prandaj u thashë argumentova që nani se gjenani që shumë burri zgjuar dhe them qumshin e ka futur sepse duke lexuar dhe literaturë të perëndimit, nuk kishte me se ta mbushte pjesën kompensuese të ushqimit të lëndë minerale, vitaminave dhe futi qumshin. Do thonë këtë, unë kshu e gjykoj me një fjalë, që mund të jetë kjo se i... Asa kjo është, kjo është. Një variant i kosu. Besoj që është bazuar edhe tek literatura ruse, besoj. Po, thashë ishte ruse, literatura ruse. Ishte. Po, dhe kjo do të thonë se kurisht, ja t'ju tregoj një kuriozitet, do të thonë diferencat për mua që më ka bërë përshtypje për moshën 77. Unë lexoja Xhanset. Kisha një mikun tim tek biblioteka e institutit. Xhanset nuk i jepeshin as kujt, ishin top sekret. Unë nuk e di pse më donte ai këtë për ai dhe mi të pjesë për rinin që lexoja në një kuriozitet. Rastësisht, Mara në dorë, një nga ato agjanset, kur shëtë dhe bashkuarat e Amerikës, të regon të agjansi. Agjansi që pjesa që mere shumë dhe në atë kome informacionin e brëndshëm. Dhe të regon të një qudi që më ka bërë përshtypje, dhe më thonë dhe nga Afrika nuk e thoshja, po më pasaj më mbrapa e kam kuptuar se ku që e vërteta. Satelitët Amerikan, satelitë spion, vërojtonin prodhimet e drithrave. Pra, shikoni se si do të ishte viti i pritshëm i drithrave të bukës në gjithë globin. Për arsye të konkurrencës ndërmjet lindjes dhe perëndimit, siç janë ndarë të dy sistemet. Konkurrenca ka qenë ashpër, lufte ftohtë, kuptohet. Dhe amerikanët e shfrytëzonin teknologjinë edhe për këtë arsye të luftës dhe ftohtë që ta eliminonin lindjen. Dhe ata nëpërmjet sasisë së klorofilës që masin satelitët, klorofila është ajo pjesa që është ngjyra e jeshile e bimës, ajo që realizon thithin e energjisë të diellit e kthejnë pastaj në sheqer. Dhe amerikanët një realizonin në mënyrë të përsosur pritshmërinë e prodhimit të grurit dhe të misit në Rusi. Dhe dini shumë mirë sa do ishte prodhimi i pritshëm. Dhe porosistin nga krau tjetër, Kanadan dhe fermerët, që Rusia këtë vit do prodhoi ta supozojmë 50 milion tonë më pak grur. Dhe u thoshte fermerëve si në Kanada dhe Amerikë do të mbjellim edhe 1 milion hektar më shumë këtë vit. Rusët asë bëjsh fjallë gjitha konceptori këtë punë. Dhe rusët e shkret mundesh gjithmonë në tregun botëror të dritrave të bukës.
Unë realisht në atë kohë, duke qenë kuptoj se sot jam me, jam me mendë të tjera, sot jam propendimor, po në atë kohë ashtu i kishim ne modalitetin, dhe ashtu ishim, dhe habita është në morë, dreqë e morë, po këta Amerikanët që pas kanë qenë. Me karimin e kohës, pastaj kam kuptuar cila që realiteti, më thonë, dhe që po ku që shkenza, dhe kam fjallën të rasimin, shkenza mbidis lindjes dhe perëndimit, ishin largë me i fjallën. Zoti pastaj larg, akoma janë larg. Por kurrësi, ne ndërruar. Urdhëro. Për sa i përket çungsit, bëjmë një konkluzion, domethënë ç'a e thjeshta domethënë për pletar. Absolutisht, shumë bukurin ai. Më tha ai para folsi më tha shumë bukur. U shim sa zorë por do të diskutosh më. Kaç? Pastaj ta thash në fillim nuk e di, isha i vëmendshëm apo jo. Të thash sa është ngarkesa mikrobike një cc 1 ml qumësht. Sa është përmbajtja e qelizave somatike, pra e qelizave të vdekura që dalin nga gjiri, ta shpjegova. Pra ti ushim bletët me mish, se i thon 200.000 qeliza të vdekura për 1 ml qumësht dalin nga gjiri lopës e dhis apo i deles. Ti hapim bletës. Hajta grup ta bluaj mirë e mirë mishin, të marrim të vishit, të pse të marrim të gjirit. Edhe t'i apin bletës atje me shërbet. E një veda përse, e mbylla i mua bet, nuk diskutohet ma. Unë thash, mund t'i jepet, se sot ka arritu teknologjit sofistikuara fabrikat e qumqit, unë kam parësysh e kam vizituar fabrikle qumqit dhe berat. Thonë, unë profesionist, po më ka ikon mëndi nga teknologjit të ka realizuar bota, në ultrafiltrus, me ultratingu i vriteshin bakterjet, besap me centrifugat të fuqishme që nëzini dhe bakterjet më vete me i fjal nga qumqit, nëzini dhe qelizet somatike, dhe thash, në një farmase mund, dhe mund tani më mendën ti me jo se kam bënë një analizë në një studim, ka një logjik më të afër, do më thonë, se më... Zoti Pashu, da përshim sa një bletari vjetër... Ajde dhe më të pranushme. Po gjithë e si prapë ushim sa zorës. Një bletari vjetër, Zoti Pashu, më tha mua, tha, në që se do t'i hedhë është ta lëngë, tha hedhë i tha naftë. Nuk të kuptova. Që të ne e zi shpejt. Në qëse tha të t'i hjedhësh një lëngë, tha bletve, hjedhu nafta dhe qëj tha atje ku ka polem. A i gazës. E mi bjanë gazës, ta kama pak. Zymerë. Po në im, dojë lu të sha të një pjallën zymerë, se kam kënesi kërë të gjëj. Dojë lu qatë gjithë. Ske nevoj mu lu në zymerë e mërë pjallën vetë tu. Urna zymerë. Unë, apo dë gjohënë? Po në dë gjohë shumë mirë, urna. Respekt për të gjithë para falësit e mi, me gjithë se që në ka pasko isha i lirë, me gjitha te edhe tash në debatin, u lidha për e gjithë mirë. Respekt për Qenanurin, edhe ta kishim një Qenanurin në ditë të sot, për kishtë me qenë mirë në Shqipëri, na kishtë më nere dhe neve në Kosovë, po nuk e kemi një Qenanurin, të ditëve të sotme, jo të aty në ditëve që ka qenë, po të ditëve të sotme, ose dhe është zotit tje. Mua, me thason, ose me qëtit fakti, kur bletarët në debat shkojnë merën me ka një bletë, edhe me bletët e dopë. Gjejmani ju, ku kini ledzue në bletarin bashkohore, në ditët e fundë, nuk jam studiusë. Unë i ledzoj të diturit, vetë nuk merën. Jam në studime sipër të një metodologjie të mbarështrimit të bletëve, sepse atë e kam edhe si specializim kështu. Me gjitha atë, gjëja një resht, dikun, në literaturën bashkohore, në 20 vjetësit e fundit, që bisedon për bletet e dopta, si ta bëjnë një blet më të mirë, asë një resht, dikun, nuk unë e lezon për bletet e dopta, si ti shpetoj e ato. Shpetimi i vetëm, qoftë kam betë pa mbretresh, qoftë me mbretresh, e është e dopta, është bashkimi më njerë, me fëqinë, sepse fëqinë do tjetë ma i forë. Nëse i bashkën të dy bletë, njëna e fëqish me tjetër e dëpë, të më thonë sigur i ku bashkën të dy familje, djerëzish, një familje të pasër me një dëpë, aja dëpëta do të bëhat e pasër e dikur. Nëse i bashkën dy të dëpëta, sigur në dy familje të varfë, na prapë jënë të varfë. Kisha kërkuë që prej juve, se ju përfërni ma shumë, e une ka paskuë, edhe që asë një herë mos me humë kohën këtu, në këtë debatë, shumë të qmumë, për mu, ma po duhe, kur për i ndëgjoj, shqiptarët ka flasin se unë shkjet i ndëgjoj, ka njerë i ledzoj, edhe kroatët edhe bëshnjakët, se atë gjuhë dhe kuptoj. Me gjithate,
hiquni prej metodës së të mbajturit të bletme të rujtjes së mëmave për sezonin e arshëm, se mos vaki po bën e po humb në i blindom e ta shtakom ta zavendësoj. S'ki nevoj me zavendësu kur gjo. Unë e sa kom lexu, shila jamër, mos e merni, mos me njerë hodhë në shpor. Asni herë, gjdo bletë që humb ome, mbetet për një arsye apo për një tjetër pa ome, edhe mbetet e dobet, mos e merë me rritje tima, thonjë të na. Bon bashk bletet e së për para, e me ato shurubnat, me ato që kepë më për para, para falë gjëvalina, si e për temë, unë e kësha preferu kështu, kësha propozua Naimit, që na me qenë mështetës të Naimit, kush do që e zhagon punën kotë në këtë debat, të ndaloj, le të ndaloj zymerit qitash, për e kome i qenë minjohës. Musë më lenë me që mëndimin dhe një fond. Pra, kome i qenë minjohës, sepse njerës zhagojnë kotë, u punë kohën kotë. E tha, kë mema atë, Ervisi, qka po mërë me të, jo qumështi, jo mjaqitë dhe dovezë, jo që t'ja dhe do, diqka, e bënë me hongër njerëzit, pëse me hongër bletë ata. Edhe e bënë ma letë, një e mekë, që tojnë, një për bletë. Bletës duhet të filluë më romjën e kulosës, përgatitja për dimër, edhe një bletarë, që e për cilë bletën me pogoqe, unë me qenë shtetë, me qenë ligjë, me qenë kryetarë shëqatë atë, unë vetë qesë pogoqe, vetë prodhej pogoqe, edhe për nëvojë. Unë gjithë herë ju thamë, o, më si qiti pogoqe, e pogoqe ose shqim të ngurë, sepse bleta shkatërohet me te, ta ktheja shëqen, nga saharoza, në glukoza, fruktoza, i do të mundim bletës, se shkatëran, kurse ku jepë të shërbetit e shëqerit me ku, qofta e në korik, në romin e kulosës, nuk ka kalendar në bletari, jo një gushti, jo, në romin e kulosës, fillon përgatitja bletë në kordime. Qoftaj në 15 qershor e ka pëthatsia për, ka përfundu. Qoftë ka njëherë në ka shtyneve para 2 vite, 3 vite, kërke, dhe një shtator kemi pas kulor. Dhe më thonë, nuk është data, është puna, është rame e vegetacionit. Edhe njëherë, po e përseres. Mos nalën, më thonë, ata kanë mëri teknikat e reja e kanë dëmtu bletër. Teknikat e reja se kanë dëmtu bletër, sepse kanë ndru vegetacionit, kanë ndru klima. Nuk nalëmi në atash me majtë djetë si gjyshi, se edhe të ju, edhe të na në 76, të ju ka 80, një kam ri varoja, dere atërës ka pas mas pari varo, pëse mu morë me varo, që na nuri për shambu, pëse mu morë me varo, s'ka ka pas varo në fare, e ka pas në shta virus, edhe së mundje bakteriale tjera, jo varo, edhe kish pëndimi janë. Profesor, nuk ka folur që nani për varo anfare në atë libër. Ska qenë, ska pëse kërështu. Se kërështu që nani, pëse me folë, se ka pas problemin. Unë me kërështu që jam dikun 2-13 libra në Shqipëri pe Aleksi Mishenkos, e dete që nani uri, edhe derite kë në Saran, se në parë. Agim Lela, dere atje s'ka libër që se kërështu unë, s'ka asë një libër. I këmë lezu dhe një 50 libra sërbë e të kratëve të mëshemë. Po s'ka kërkush, në bletanin bashkores mërë të kush për bletë e dëpta, unë sot këmë ojë trajnim në Mitrovicë për bletarët, s'flasë, nuk flasë për bletën e dëpë, bon e bashkë, eliminojë, është fitimi, edhe është një studim, kanë bon njërë një studim, jo une, një studim i njërës me matë dintëm se unë, që në 100 bletë, kur pëj hapin bletë, paku, bora dhe ingusit të popullit, a shkën e hapë dhe plus e zjerë kornizën për në mi, edhe dhe të shurë një bora, qëfar bletë e komon. Jani, shurë një rritë një sytë. Tash, në 100 bletë, thot ma fitim të arje, të vdesin nga uria, edhe të besit pa omë, edhe të shkën pashtë 10 bletë, e fitimin e kini në këto 90 bletë që kanë bletë, se dikun 60% aty të bletëve dhe dalin bletë të kategorisë e parë që të të kapin kulosë. Nja 30% mbesin detë të mesme, edhe nja 10% mbesin, ose 10% a pak se 10% mbesin detë të dëpta. Pitimi është mësë me ha bletën. Për mësë me ha bletën, do të me pasë ushqim. Për me batë ushqim, do të me ku. Në korek, në gusht, flasë për zonat, 1300 metrë në arsit mjë detare. Nuk di me këshirë, me këpu durë, nuk di me oheshë bletën
rafshët aty, ka jetoni pesh kodër e dejnë lopë. Kaloni mirë, më më falë. Që ka ndërhyrë, që ka pyte, unë e përgjegja. Minderit. Naim. Po. A, kujtove se Naimi lëmë mikrofonat gjithë. Ja. Faktikisht, ne po ndjem shumë vështirësinë me bletët këto vitet e fundit, sepse deri para 7 ose 10 vjetëve, çdo produkt i bletarisë që hynte për përdorim në Shqipëri, merrin testim, pra u testonte nga Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarit, pra nga ISUVI lart ose IKV, quheni si doni. Dhe mbasi ato preparate kalonin fazet e testimit, atëherë miratoheshin për të përdorur në territorin shqiptar. Mirë, po para disa viteve e ndruan ligjin këto dhe e bën që nëse një produkt është i prodhuar nga një vend i Bashkimit Evropian, nuk ka nevojë për testim. Kjo është një gjë e mirë që është e prodhuar nga një vend i Bashkimit Evropian. Por, si që jep efektin në Itali, nuk e jep në Shqipëri. Si që jep efektin në Spajnë, nuk e jep në Shqipëri. Janë disa kushte që ndryshojnë. Kushtet klimaterike, periudat e ndryshimet e temperaturëve, gjitha gjonat ndikojnë. Unë jam lërë këse dje, ja kam që një email ministrës të drejtë për zrejti, dhe më thonë, ku i thash bletaria është në, sidomos në zonët e ulta, është në kolapsë. Janë raportohen 60-70% humje. Do më nëmbi 60% humjeve parqeve. Edhe këto që kanë ngell? Mërvis. Edhe këto që kanë ngell? Po, gëzim. Po, dikush, ta kuptoj, ku është gabimi që në zonat e ulta ndodhë? Vjeshta, edhe unë të mëroj zonat e ulta që më ganë ndori, edhe derë në marë. Mirë po, bletit ti me jashtë fuqishme. Në ndorin, ti e ke regullu bletën për dimrin. Kurse, tek zona tona, më gjo vetëm i sekund, ki durim vetëm i sekund dhe do të kuptosh të rëpytin të atë. Në zona tona, temperatura i kalon të 23-25 gradë. Deri shumë vonë. Dhe bletët qa do që të ventilonin, qa do që të bonin pra për ajerën zetë, kishin mërë dhe nuk kishin pjellet, stopun pjellet zero. Vjeshta, pjellet e vjeshtës për të përgatit për dimrim, fillun në bas 15 tëtorit ose 20 tëtorit, mos tem në ndorë fare. Majti në ndorit dhe në djetor, aj që ishin pjellet rikuperimi jonë. To i kam dhijuar 100 bletarë që ndodhe në Shqiprinë e Mekinë. As kush nuk e mban përgjegjësinë e ti ta bajnë polistët. Po mundohet si kush do t'ja edhe njëri tjetë. Nuk është vjeshta ajo. Unë po them është vjeshta, do më thënë mungesa e polinit në vjeshtë dhe ka quar në degradim pra në plakje në mizave të dimrit. Jo, nuk punoni. Nuk ka rritë të përru. Jo, shumë letitës. Nga tja e mesme nuk punoni. Dhe me njerë, e kjejnë atë, i fërë një latë shpejt për 2 minuta, e mbarojnë punën dhe ikit, punat, bleta do punë. Dhe pasaj janë katandisur Shqipëri e Mesme, jo Shqipëri e Mesme, jo, po Tiranë Durrës. Zonët e ullëta. Tiranë Durrës e shë katandisur nuk ejtë. Mjë mrama, mjë mrama. Elbasani nuk ndodhë në Elbasana. Mjë mrama. Ku e diti që së ndodhë në Elbasana? Po ka ndodhë në Shkodër, mërë, më falilo, ka ndodhë në Shkodër. Dhe të unë jo bletit, unë jo todin, unë jo atërës. Po le më todin e këto që një fjeto me 700 bleta, a i se ka problem të ishduken dhe 300 obrë, në që më bedin në krasot të shokëzim. Nuk ishduket, unë jo dhe harun. Po le në mërgëzim të shimë, mos në botë furim se ka njerës dhe nuk dumë ti të rekonë gjitha, mos në nëzirë dhe me grepë, mos në në O vla, nuk jam biznesmenë, nuk jam trektar bletë, është okëzim. O jo, më vla, nuk... O pra, nuk jam trektar bletë, unë me zori të bëjt 50 bletë për qepin tim, mos nga të gjonë të shumë bërë. Ja, kështë gabi, nuk e mbani përgjësinë, pëse ju prishë. Unë po të themë pëse po të prishë, më në qëpë, më gjejë, po si sështë ajo më vërë. Po ti vjen nga nëntori, me këpë po fletë, ti vjen nga nëntori me bletë përgatitë, ku dhe tu unë se ndjeva vjeshën, që vjeshën do të ndjeshë nëntorti? Kështë të pekon?
Ajo është fajm, ajo është fajm. Tu e kam fajmën që zbjetin e ti. Po pra, po, jo po ti mundsoj edhe i kondicioner bletve këtu dhe... Jo, jo, fajta... Unë nuk jam, o vla, unë nuk jam parashikus. Unë nuk jam nga këto profetët që të parashikoj se si do jetë koha në shtator këtu në Tirana, këpto? E nuk vje në kohë. Po, visi. Mirëmbrëma. Ja, na nxefi pak zimin, sinqerisht. Ja, këtë rol jam me zimin. Këtë rol jam tifoz me zimin. Ore, bo dhe me Realin, po desh, unë me Juve ndo nge gjithmonë, vazhdo. O, viso, fitoj Realin, 2-3-0. O, po, me ekip. O, Naim, lutëm, kam një pytje për Zemerin. Ja, prise e ka ylli. Kam gritorë, ka gjysore. Epe fjallin, s'ka problem. Pasta i ullin, vetëm 2 minuta. 2-3 më qërë. Këtë pytje, desha me e pytje dhe për Ervisin pastaj. Se ka informacion. Zymber, desha të pyjes përsa i përket ligjit bletarisë Kosovës. Qka përmban ligjit bletarisë Kosovës për bletarë, dhe më thonë, kush lejohet të merët me bletë, dhe kush nuk lejohet. A parashikon ligji diçka të tillë, dhe kë parashikon ligji të, domethënë, nëse nuk lejon një bletar të bëhet i madh, pa pasur një orizë, pa pasur shkollë, a ka i fash për shembull që mund të jetë bletar amator? A parashikon diçka ligji për këtë gjë? Unë jam vëlla me Juve atje poshtë, nuk më imi ndru ligjin krejt si ju jemi. Kush ka punët jaman, ai që i ka parët merët me blet. E kuptova, ai kisha për më morë me blet, sepse atina në heri shkoj blet e më ka fshirë mi bo. E kuptova, e kuptova. Nuk parashe ligjin. Në ligjin, ne kemi propozu të androjmë ligjin. Në ligjin, në nenet të caktuarat e ligjit e bletarisë Kosovë, do të hyjë kjo kriterë dhe do të jetë izbatushëm, do të mundohë të jetë izbatushëm që të merët me bletë, vetëm ai që është i trajnuar të paktën 2 vjetë të një bletar profesionist, ose të një shkollë që shkollat mungojnë të na. Me gjithë dhe atë, ose të një asociacion, apo shoqat me qujtë, që është e licencuar për të bërë trajnime për bletë, ose personat të caktum që janë të licencuar për të bërë trajnime, ai të arshoj një vërdetim, edhe në Sloveni është nëse ti, do në të merësh me bletë, duhet të shkojsh 2 vjetë pasi bletarit të rrymë, të pasionum për atë punë, pak sa profesionist, edhe ajme të jelonë dhe bletë, ligji ashtu e parashe, ligji sloven. Ajë tani, do të obligohet, në vjeshtë kërë jafëm i përgatit ka një korriku e kënej, derin në pranverë, po i dulen 8 bletë, ajë do të merë licencen e bletarit, do të ketë të drejtë merët me bletë. Jo si kur të na, vesh, unë edhe ti kemi faj, pse hinë ata. Pse thamë e kemi këtë faj? Kur thamë unë e ti dhe vëthonë, na bletarë. Sepse na, kur ulemi, levdrohemi ashtë shumë, sa që një bletë, ne jam 30 kg janë. Ajë trektari, vesh në dëgjanë, thë 30 kg janë. Po i moronë e 100 bletë, si kom pare të gjepë sëtë, edhe javonë zëmerit me mikëshyrë, unë 100 bletë, ka 30 kg, 3000 kg, po bojnë që ashtu? Herë 15 euro, 45 euro, merë zymerë porët, shko blej, këshyri bletë, hajde meru me bletën tani. E aj nuk merët, s'ka lidhje, unë e ja këshyri, që është e këshyri, së s'mi mi këshyri bletë e mija, 2-3 herë, bletë ati i shkojnë. Edhe kër i shkojnë bletë ati, në më shkojnë edhe të mija, fëqiju të aty. Aty tani bëhat në i kolapsë, jo të smundjet, mu si nëmbroj, se ju i njeni ma mija smundjet se na, s'po dini që është mu morë me shërimin e tyde. Asi jo, edhe kështu që nuk ka ligjë. Po, së rrugullu kjo, Zymer, do të meremi gjithmonë me probleme, do të flasim për qumësh e për veze, për qatë dali vërdal, do gjim shkaqe, do gjim. Po, nuk rrugullu kjo, që një probleme. Po, une që një ditë, kër isha prezent, që keni debat, në debat kështu patent, saktumëveq debat me zbletarësh, e thash këte, deri sot rrugulluhet kjo, Shqipnia ka mundësin të bëjë ligjën. Ligjën do të zbatojnë, musë mujë generata Zymer, generata jote që jema i rritë po. Dikush do të zbatojnë. Edhe të vetët a i shoqata lokale atje, kush më morë me bletën, e kur mi që bletët, jo a i ka 500 bletën në rrëtën e vetë,
edhe 2000 bletë i shkojnë pikojt, flet dushkun, nuk mundën me mush sanakun, kosherën me bajt, se një nektarë, si, so kërkun më nektari. Falë, unë e kanë herë jam i vrasht, jam pak ma kështu eksploziv, po unë së më minru tash për një debat këtu të Naim Duraku, minru Zymerin, bakalaj, një rëju e nuk dalë ma. Këto janë ligje që i ka bota dhe ne du të me i parë, se ta nuk i kanë bë këtë. Po, përshë ku sillen këta zotia, përshë ku sillen kërë thëmë këta na, rrëth debateve të kota, gotit kota, s'ki mu bo bletar ti me debatin në Naim Duraku. Ti kimi me plësu një tro dituni, ty të dëgju ty pak, atjetri pak, atjetri pak. Dikosh, ke më nga tru ma shumë, me ndoju. A? Ke më nga tru ma shumë. edhe po tash del aty, tjep shila, bletimi si pas vendimit tim dhe si pas punës time, asë jep receptur, asë jep sasina, asë jep kurgjën, i kum qitë me grushtë, të qikaq, dy grushta, tre grushta. Edhe tash, nëse dhe Zymeri bëhet monoton, si kur sonte që këtër mu bëhet monoton, Naimi le të ndërhyjë brebur, le të kosa kitë pak patë mbretë, së potër. Me thonë nalë brebur se bëllë, për sonte, vjen një tjetër herë, jalë, mos e të retë kur. Unë kam vendosë, mas menon, asë ke kënë, dere sa nuk fynë diken tjetër dhe së përdojë fjallë banone. Shqon, nuk është fynë. Nuk është fynë, me thonë me nimin tonë. Por jam me përdojë fjallë banone. Nuk është, zotni, me fojnë tonë, tash, jena jemi shumë, me fojnë tonë, të lirua ato, ma ke morë një ore gjysë, të këshyru në kurgja. Të këshyru këtëm une, dhe më thonë bletari, të këshyru kurgja. Të ndegju kurgja, edhe tash ma miro me mnalë mu, me thonë ozë i verberetor, pësi e ka të kurgja. Edhe na lupat, t'jallëm drejtët dikuj tjetër kuj. Edhe kjo ndodhë këgja shpesh të ti. Edhe kjo, mu pëmpelqen se kërkush për shqiptarë dhe se në gjeni mi morë. E nisi pak Nuredin Ismani, që Nuredinit e ka Majaran se ti që e ki, se ton tjërë, edhe Majaran e ka bato se dhe të herë ty, po Naimi nuk ka pas mundësi mu morë manenaj. E janë njërë mundësi ati Nuredinit. Nuredin, për Nuredin e ka fjore. Ti, për gjithë lavdat që e ke hapë këtë dhejë, po mu s'me ilonë se cilit të zgjas kohën e mos dijes. Aj që din një pjallë dhe një, thuj hajdo dhe njësë, një avë, edhe sot një avë, hajdo dhe një herë. Aj që s'din, mu s'tatë kur gjatë, s'tatë kur gjatë, të se nalë një orë gjysë, une u hoqa, u të rhoqa të një pej atinë, s'kam që ngoj këtu, me grushtë aty që. Një më të heke dhe ti pri pisit, se më lënjë u zërë. Panim dhe shumë, nuk flasë mu. I në rumë nate. Nuk ma tjetëra, panim dhe. Po kjo këshilë, kjo këshilë, kjo me venë. Une bona pyti për Zymerin dhe ma dha përgjigjen edhe jam shumë i knaqër me përgjigjen. Këtë pyti e kisha dhe për Visi, së ndosht e ka informacion, se ja, unë jam interesu me dhe për Shqipëri. Panim dhe për pytjen, përgjigja ke pjo. Soja kom qilu, ja kom qilu. Shumë falimderit për gjithë që ishte shumë e sakte dhe shumë e vëndë që ose do të bo një ligjë. Ligjë e drejton shdo gjë. Pa ligjë do allakatim më kejse që pa allakatim. Onë e maj menë, ka fillon 2015, jemi 2022, mund duke që të hikim poshtë, jo lartë. Orvis. Kena shumë ndjekë sa të cilë se kanë mojë fjale në spak, ka të dikëtë të diskutajë. Jo, unë vetë, anë kodë da servisin edhe nuk e marë më falën e, që se omë sjallë. Je, pritës e të manë punë, urna. Ka mundë se e ke përfundu. Më falë, urna. Orvis, po në të në Shqipëria, po diskutohet diçka për këtë? Për ligjin. Për ligjin, dhe që të bëhet kusht, dhe më thanë, bletari, që të bëhet bletar, duhet ketë njëri, duhet shkojnë shkollë, do të ketë informacion, do të japin fund fare, do të japin një provim. Nëse ai nuk e merr provimin, nuk duhet bëj bletar siç u bën aun. Ka patë blet, bëu bletar, sfidoan ndej hapi probleme të komshive. Sa vitet u bën në Gjermani mo? Sa vitet u bën që ai kur në Gjermani? Po jo, mas s'kam vite, nuk kam bë vite. Ata u hapa të pyje e për satelit edhe s'po vitni për periudhën që jena, vaça, u hapi. Pritim më për periudhën që pahim pranverë, çfarë legislatura e re që ka marrë, ka me bërë listë të ri. Ervisa, ka një përgjigje? Po, tash kur të më japin fjalën? Jo, unë ta kam ushtruar pyetjen. Jo, thash kur të më japin fjalën, pyetjen e dëgjova. Atëre, deri tani është kushdo që është i aftë,
fizikisht dhe mendërisht mund të marrë bletë në Shqipëri. Dhe tani që flasim. Fizikisht shqiptarët janë mirë. Ke pjesa tjetër çalojnë. Jo, edhe punëtor janë, po janë gabuar. Dhe jo punëtor se të gjithë, ta dini. Jemi më punëtor se të gjithë. Pas militi nuk do pihet as duani në ambientet e mbyllura. Jemi punëtor si puna lopës, do më thonë deri në momentin që e mbushi dhe pasaj i fusim i shkelin dhe e prishim me durë tonë, zhë gjë. E njëfë shumë një Shqiprinë dhe e njëfëm shumë një e tjetër, me lafë. Sa do që jemi mundu të punojmë pasur, e kemi prishim thonë fare, po me durë tonë, gjë. E para, e dyta dhe ligjet kanë qenë, si qofti zooteknikës, si qofti dhe veterinarisë, kanë pas përcaktimet e tyre. Kusmundjet duhet raportoheshin, kusmundjet ishin të shpërblyshme për ato bletritës që ishin të njohur nga shteti, se ne mund temi jemi bletritës, në tërkos kemi një numër, një kodë ferme. Dhe pa një kodë ferme ti nuk mund të dalësh, nuk mund të quesh bletritës, por e drejta jotës nga shteti nuk njifet si profesion. Qa temun, për shka po jetojmë? Kurse për shka vjen, ose për shka pritet, është që çdo bletar duhet tjetë janë të arsun në një shoqat, në qofë se ka për konsum vetjak, duhet jetë i lidhur në një shoqat dhe duhet ndjek instruksionet që jep shoqata apo federata, ka ca kushte të shtektimet dhe i prek të gjitha gjonat dhe një pjesë mirë e lënë dhe ligjit veterinarisë pasaj. Qa lënë, do më thonë, ne jemi në i vend shumë tashpër, është bërë që është bërë, të ashe më rapa me ndoj që du të bëtë ligjë, du të i bjetë me spatë këti mua beti. Do të bëtë në shkollë, me ligjë, me dëtërim. Do të flasim, shiko, edhe shkollët që tu dhe realë kanë egzistu. Shkollët profesionale, si që kanë egzistu për murator, egzistoshin dhe për bletar. Do të bëtë më viso, një vit, 9 muj praktik, 3 muj teori ndimër, fund fare provim. Nëse ti merr provimin, ke drejt të marrësh kredi. Nuk mund ta pengosh një bletritës, ai mund t'i marrë për autokonsum, për vetë konsum. Mund ta marrësh si deri në 30-40 si ja pasionuar. Jo, për mu si vis një person për autokonsum, për veten, për familjen e tij nuk do t'i kaloj 5 bletër. Për mu, me më ngjumu. 5 për hatër, po them 10. Dhe ky duhet të ketë një mentor mbi kokë. Duhet bëj ligj ovisë, ligj. Po të bëj ligj njerëzit. Apo vërtet thot gëzimin po ti e duhanu, po në Tiranë është ligj, dënohesh. Me ligj pra, po ky ligji varet se sa do vjen në zbatim. Ne kemi ligje akoma që janë që bëhet fjalë për jetën e njerëzve dhe nuk se të çat fare njerëj, domethënë. Am kupton? Ideja është sa do të zbatohet më radh, sa do të vlej për ty si bletëris dhe për mua si bletëris ky ligj. Po pra, po sa do vlej, po është edhe shprehje që frika ru vrestin. E ru, jam plotësisht që e ru, po frika e ka ruajt vetëm ato vreshta që duken. Ato të jashtë mrena. Ligji është rregullator i çdo gjëje. Po s'ka ligj, do merremi më keq akoma, do merrem me. Nuk e vend dyshim. Ligji që pritet me uvu është, besoj që do jetë shumë i mirë, pastaj po them prap, po ta them që varet se sa do zbatohet. Po mirë është edhe kjo pikë që përmenda unë, të shikohet. Të shikohet sepse nuk është kot. Ligji do kaloj ato thjesht kanë propozuar statusin, domethënë projekt ligjin dhe do të ketë paktën siç e kanë thonë ato, do ketë kontaktim me grupet e interesit që janë shoqatat e bletarëve, bletricit me llaf dhe specialistët e bletarisë në Shqipëri. Shpresoj. Faleminderit për këtë pikë. Atëherë Ylli ka pas diçka të diskutojë më herë. Ylli ne ka më ngërçnë, s'fol. Ja, ja. Unë të shekëm hërru. Ne, unë e harrote shënë. Do, është fillu e tjetër. Ylli, të ta freskër pak, të pjesë e humbjeve ishim, të pjesë e humbjeve, që... Atëherë, visi, unë e tjetin se unë shumë kontakt në bëta, shumë. Sa që të shemë mërzit dhe me të më thonë të dajten. Po, problemi është këtu. Atë jam me gëzimin që shumica bletarëve nuk i pranojnë, ose disa, mund të thëmë 60% nuk i din që i kanë humbje bletët, shumica tjerëve nuk i pranojnë
nuk i pranojnë gabimet e tyre. Edhe është gabim, edhe është gjohë shumë e keqës, sepse nuk e pranon gabimin. Edhe kur nuk e pranon gabimin, e përsërit prapë. Më kupton? Kuptoj shumë qartë. Me që je veterinar, do të bëj dy pyetje. Po, dy, sa dush? Jo, dy pyetje dhe besoj... Pyetje për të mësuar, do të japësh, apo pyetje për ta dhënë ngushtë? Për ta mësuar unë, jo, mos qëllimi im nuk është ideja se kush ngushtë, se edhe po mëzun ngushtë mund të bëj prapë atë që kam menjë, jo, kam... Të mësoj me ne nga pyetjet. Jemi gjak shqiptarin e Ogzim, ne bëjmë, pyesim 100 vetë dhe në fund fare bëjmë si që din vetë, a kupto? Në qofë se një blet, yllë, po, prishet nga lëmshi para, do më thënë, para të kohë. Po. Çfarë hum? Çfarë ndodh me atë lloj blet, nga lëmshi dimror? Kush e prish? E prish ti apo e prish bleta vet? E prish koha më vajon. Temperaturës. Atëherë, un kam një park që kam në nivelin e detit, se mbytet atë, përmbytet zona. Uh-huh. A kupton? Do thëm, është viti 4 që në atë park janë humet zero. Kupton? Meq bletë sa hynë dimër, aq dalin në pranverë. Me 4... I ke non-stop aty? Po, i kam non-stop aty. Do thëm, edhe është zonë që mund të përdojnë pesticide ma shumë se asku në Shqipëri. E këtë nga oboti, nga pjesa e cajbësë? Jo, në qenë në zadrim qodrës janë ato. Në zadrim. Pa, kjo ka një veçori me zonën e malit, do të thëmë, sepse kjo rrinë gjithmonë ka lakështin se vaditit, kje parasysh, pra bletet aty nuk ngelin në i herë, pa ushqim komplet, do të thëmë, kje parasysh, nërsa zonën e malit që kam parkun tjetër, në dhe të të shi, zonën e markut, po atë që kam në park, në mal, ato ngelin në korek, në gusht, aty thohat edhe lisi, është zonë shumë e thatë. Presim me rashinat e vjeshtës. Atëherë, vetë, duhet ta zgjidhësh vetë këtë problem, sepse unë nuk i lvizi mbletët, edhe humit i kam krejt minimale. Arsyeja është këtu, në qovë se nuk luftojmë, në dimër, 90% e mbletëve vdesin nga varroa. Këtë hiqe mendë që a thonë të tjerët, në dimër, 90% e mbletëve vdesin nga varroa, me nga pasojat e varroas. Nërsa, në verë, në pranverë, dhe këto janë problemet tjera, mëndë, problemet të shqyrit, problemet të zërimit, problemet ftoftit, të largimit pëlljes, por edhe në Shqipëri, se nuk bëjmë dalim nga bota. Ok, kur të fillon humet, kur fillon pëlljet të mbletit të tue? Atëherë, këtë dit, kam bërë vetëm dy sondaje, sot kam parkun fush, do hani sistemova diçka se kisha problem për me ngushtu më tepër. Nuk kishin nevojë ngushtim, sepse un praktikoj ngushtimin në shkurt gjithmonë, por pas 2-3 bletë që më morën mendja mua, s'kishin nevojë për ngushtim. Absolutisht, me ato miza që i kam futur, me ato këndal, ato kishin nga 2-3 pjellje, po pjellet sikur janë sikur ti të rudi, sepse këtë un i maj bletët shumë ngushtë. Shumë ngushtë. Atëherë, të tregoj vetëm diçka. Po. Fillon pjellen me datë 4 ose 5 janar. Po, ashtu duhet të kenë filluar ato. Dhe kur filloi i ftohti, të gjithë bletët nxorën pjellen jashtë. Absolutisht asnjë. Asnjë këtu te ne. Asnjë. Ju i keni rastin të mirë, por unë po them çfarë ndodhi te ne. Falo, Yulli, ti the se kam kontroluar asnjë. Ti the se kam parë kur bletët. Nga e penë, zonë në po nuk të forë. Nga kërështar të ati, si e logarit, si e ke parë. Po falo, si... Ma, nuk më në ambush mëndjen me argumentin. Pa vashë se jemi kolegë bashkarisht. Po, për qa, nuk një gjovë. Nuk një gjovë mirë. Jo, të thash, si e verifikove ti që nuk pate... vdekje të larvave në fillim të janarit, duke mos i kontroluar fare bletët. Dëgjoj.
Un kam 25 vjet me rrugë. Ti s'i ke kontrolluar bletët. Se ju thatë që tani kam shkuar tek bletët dhe sa i depistove 3 apo 4 apo 5. Po një janë arsipe që ato nuk patën problematik në dështimin e lardhave, në të ftohtë. Sepse bleta është e ka komplet pjellin e mbyllur, sikur po arsot kornizën mund të shtatë. Okej, parsonë po që nga 5 janari deri në fund të shkurtit, thon 45 ditë, domethënë do kishin dalë dy fishin, do kishin dalë blete, dit pas dite. Po çfarë ansiet ka, dhe jo këtu, çfarë ansiet ka e çuditë? Unë më po rije dhe ti kolegëta. Që të bëri atë pyetjen. Duhet ja kthesh përgjigjen. Nëse s'ke parë, si ke parë, se normal the që nuk i kanë parë bletët. Po sigurisht që ka, s'ka. Atëherë me ndryshime drastike të temperaturave është logjike që do bësh. Doktor Pashuni. Atëherë doktor, do të them një diçka. Po dhe ju lini se kam turp. Ja prit. Unë shoh shumë. Jo, nuk është qëllimi im sinqerisht që të merremi, domthonë nuk ka problem. Un po them çfarë do. Jo, ne flasim tek tet pikëshës, më nuk është problemi që të kapim njëri tjetrin. Un them këtë thelbi që tha Ervisi, edhe që ka të drejtë, dhe që është dëgjoj mua. Po më dëgjoj të tash me bojën. Vetëm një sekondë dhe fol, pastaj nuk ndërpres për Zotin. Jo, vetëm po ta shpjegoj. Vetëm po ta shpjegoj vetë. I vetmi faj që unë jam vetes tim është që nuk i çova në event sot gjatë verës. Po pritë visi, dëgjoj. Atëherë më dëgjoj se po vonë. Me sa korniza ke zgjojnë sot? Me sa korniza ke zgjojnë? Jan katanis, më keq si kam pasur sa kohë kam që marr vet. Edhe nuk kam pak, siguroj që nuk kam pak. Atëherë, doktor Pashumi, me sa korniza parqe, kolegu, unë kam dy parqe. Njërin parqe kam shumë të mirë, nërsa njërin parqe kam sop. Nuk e kam hallin të ajo që thuti top. Unë tham, sa kurniza ke në zhu brenda? Yllin, shtërngimi dimror, i imi ka qenë, minimalja ka qenë me 7 rrugmis, para dimrit. Visi, urdo. Dëgjë. Unë i kam ngushtu, unë bëjmë ngushtim të bletët ju. Atëherë, dëgjoj. Dhe po them, po çeroj vetëm diçka. Vjeshta ka qenë pa pik poleni deri ndoshta deri në nëntor ku ka filluar marrja. Në nëntor ka filluar poleni në fushë. Në nëntor ka filluar. Po më dëgjoj një sekond. Zëvendësimi i bletëve nuk ka qenë më shumë se sa dy korniza pjellje vjeshte dhe bletët e mia aktualisht ne folim na pëlqen janë me ato miza çka kanë rikuperuar vjeshtë. Ka dhe dikush që ka pjellë më shumë dhe ka akoma më shumë mizë. Në janar, dihet që bletët e dimrit japin nga Vitalina vetë për të fillu pjellin mbretreshës. Janë bletë të vjetra dhe do të konsumohen duke ushqim mbretreshën për të fillu startin e larvëve. E prishën lëmshin, fillun pjellin. Në momentin që pjelli ishte pavullosur, ishte larvë në fazën e larvës, filloi ftohti. I nxorrën jashtë ylli, nuk bën një asilaf. Dhe ato bletë janë të gjitha të plakura dhe të lodhura. Ky ka qenë dëmi për zonat e ujta. Kjo ka qenë dëmi për zonat e ujta. Po, vazhdo. Po, bëj një pyetje. Në problem në parkun tënd që ke pa, është problemi i madh total, apo është tek diferenca nga bletët e me tre korniza 4, me i vogël, dhe tek ato të mëdhet më tepër apo është përgjithsisht, domethënë, ke vënë një konkluzion? Gjergji, janë 70% e parkut kanë hëngur kolbo totale dhe nuk janë vetëm parku im, po janë gjithë parqet për rreth zonës ku janë aty. Visi, kam një pyetje. Me që po hym këtë, se po i lëm tjerët pa folë, a kupton edhe po ka lezet. Jo, unë po të shpjegoj. Ylli Arron të thotë, Shkodrën e zë më shumë shiu se sa Zot Tiranë dhe Gjirokastrën. E keni këtë shans. Po çfarë do të thotë? E keni më shumë polen. Edhe pak. Shiko. Unë nuk e lën dorë shiut bletën. E mas, kush nuk e lë borë ja. Tani jo, me natyrën nuk ka as dot. Fati jot është fati jot. Nuk ka minat me fatin. Ti shumë të herë, ju zoti ti ke sa më të mira, nuk diskutohet fare. A ka mos ti ke sa procesor? Visi. Aktualisht ka folim. Me që janisim unë bletët i kam të bardha nga mjalti i marrës, po s'kam miza vëlla. Miza ka e psoj i mushi orët e veta të punës dhe lau durët. Bletët aktualisht po kalojnë vetëm me mizën çka kanë rikuperuar nëntor dhjetor kaq.
Ndoshta po bëhen atë bezdishëm. Dgjoj, ndoshta po bëhen atë bezdishëm edhe më bëjnë me folë të tjerë. Kisha një pyetje. Si e ke trajtu bletën ti? Vjet. Vjet në korrekt ngusht. Çfarë ke bë bletës? Çfarë do ti bësh bletës? Ç'a më pretendon se mund ti bësh në korrekt ngushtën? Po çfarë ke bë? Po kët çojmë atë sepse aty e ke defekti. Te korrigu ngushti. Po korrigu. Ja shteka tek visi, nuk ka shtek bleta. Je po mirë. Ne po thonë bletën. Nisë është shumë mirë. Un jam, më falni pak. Un jam me risin. Un bletët nuk i kam si të tjerët, më thonë i kam një fal mase, një pjesë një parke kam shumë të mirë, një parke kam i nuk jam i kënaqur. Është pjesa e cila si shteti për atë zonën e that, kam dhe unë një park të kësaj natyre, ajo është më i dobti. Po gjithandej, thelbësore ka qenë mungesa e polenit. Këta thashë ngjirokasa që nga maji deri në datën 3-4 nëndorë ka rënë shi. Imaginoje, bletë të vjetra, të ardhura nga Korinku, Gushti, se dhe nuk punonin mirë dhe ato ruanin jetë gjatësin e tyre, në kur s'ka polen, bletët përpiqen të ruajnë jetë gjatësin, që ose ato do vdesin për 30 ditë, po ku nuk kanë aktivitet, dhe kur zhenë shtyjnë jetë gjatësin ato, dhe 50 ditë dhe 60 ditë jetojnë ato. Kjo situatë erdi deri afër nëndorit, dhe nuk ka dhe të kalonin një pjele gjusëm dhe nëndorë. Dhe detyrimisht, bletët si vjetë u futën shumisa me bletë vjetër. Dhe po të shikoje, në fillim të janarit, që unë përra mjekimin e thuaj atë me acid hidroksalik, bletët ishin normale. Në datën 1, 2 dhe 3 kam bërë mjekimin dhe 2 e parqeve. Dhe nuk isha mendimin se do katë andiseshin njëri park në i farë fejë. Jam habitur kur i kam park. Dhe më thënë, se sa keq janë katë andisur. Por, ajo vizioni parë, Në fund të dhjetorit, thashtë kriju dhe idenë se ishin me 4 rrugë misë. Por ajo misë që e gjitha, misë masën 70% që i kësha luar a fatin teknik për të mbjetuar për dimër. Dhe realisht, ajo po vdesë e gjitha dhe avanzon të vdesë akoma. Dhe ka shumë bletë, veçanërisht në Gjirokastër, në Tepelen, ku themo që unë komunikoj me shumë njerës, ka mbi 50, 60, 70% ka për një parë, për shumë nga 130 bletë ka vetë në 7. Që ka punuar vitet të tëra me bletë. Është një pozicion që ndoshta, themun, është faj bletricit, faj bletricit. Urdhëro? Është faj bletricit, po është kosht situata. Jo, shiko, është situatë alogjike, po ta mendosh për bletën. Doktor, çfarë duhet bërë, do themun, në këto situata? Atëre më qurja bletarit të është që duhet të lëviz bletët. Po vetëm kjo, vetëm s'ka zgjidhje tjetër. Vetëm kjo është fajtë bibletarit, që bështë të rizë në kërë sotë, kaqë. Fej, më falë, më falë. Nuk mund të mendojim që mund ishe kaqë kje situata. Se për të kuri dhe i dimë, shumë i fëtot, ku kështë për një rokatër minus 7 e minus... Kam pyetje prapë në visi. Filoj pëllja në 4 janar, të kun ka filluar në datën 4 janar, kur kam bërë mjekimin, i kam gjithë me pëllje. Ka filluar pëllja të thash në 3 ose 4 janar në Gjirokastër, se e prurë lajthia shumë shpejt polen në Gjirokastër. Si vjet, gjithandej lajthia ka dhënë jashtëzakonisht shumë polen. Dhe ne kemi sipërfaqe të tëra me lajthi. Dhe bletët kanë nesër jashtëzakonisht shpejt, por pjesa që nuk i kanë këtu, dhe ata të cilët i kishin në një vend shumë më keq, ata po thuaj se kanë falimentuar të gjithë me bletët. Nuk do ketë blet gati as i bletar për të prodhuar si vjet mjalt. E më ja, po kjo po është shqetësuese o doktor Pashuni, që jo vetëm të them dhon. Çelçi është shumë më lart se për Tiranën kam thënë. Që kaluan duhet menduar të çojmë bletët në vendet të cilat detyrimisht kanë polen në situatën e shtator tetorit. Po vetëm kjo është faji, vetëm kjo. Nuk është problemi varros, më varron. Ja një kohë se jam profesionist. E më kanë të gjë profesor. Pa se më kanë dot Elvisi që ka dhe profesorin bi profesor në krah. Po çfarë do të bëjmë? Urdhoj. Do vetë bëj pyetje tash. Ti ke fat. Ti ke fat, bravo qoftë fati jot. Jepeni si doni, vazhdoni një sekond. Ja pyetje janë pyetje drejt për drejta. Çka ke bën me korrekt dhe ngushtë me bletët tuaja? Okej, direkt do ta jap. Trajtim nëse ke gjithmonë nëse ke mundësi. Patjetër, më vëlla, çfarë thotë, s'ka si më problem. Ato që ke bër, jo ato që kishe në mendje për ti bër. Jo, jo, ato që kam bë, ato që i kam menje, i kam lënë të tjerëve të shpjegojnë këtu. I shpjegojnë ato që i kanë menje, i le të dalin nga imi të flasin. Un yllo nga po ta them gjithë vitin. Nga janari, trajtim radikal dimëror me acid doksalik. Kam vënos katët dhe në muajnë korrik që thuti, i kisha bletët në gjumë, ku të them gjumë sepse nuk kishë në ushim për vete, jo për mua, këto.
kam da blet në fillim korrikut, Indriti mund të jetë këtu dhe e di shumë mirë ku ka sjell momat, kam da blet me 20 rrugë miz në korrik. I kam da për gjys. 5-6 top. Pastaj kam fillu, i kam majt me bugaçe sepse nuk ka shanse të përdorësh solucion lëng apo ku diun nga këto të invertin apo këto gjona. Po trajtim bëren korrik ovisa. Trajtim kam bërë me shirita me acid oksalik. I ndave. Trajtim me acid oksalik. Le ta mbrojnë një herë, ta mbrojnë krejt kalendarin. Trajtim, po pra kalendarin po them. Trajtim me shirita me acid oksalik. Po. Sapo ka fresku koha, kam vazhdu 3 djegje me sublimat. Po. Në momentin që sublimati nuk hodhi më. Nuk e bona, domethënë herën e tretë kishin hudh nga 3-4 varroës, kishte nuk edhe nuk edhe, jo për ta pasur, nuk i besoj syve për ta pasur me sy, po shoh ç'a nxjerr antivarro poshtë. E kam ndërprer. Kemë vazhdu pastaj me ne bugaxhe me ne gjot derisa erdhua me hudh me solucion me kasë në gjop në mjekim të për nozemën. Dhe bletët kanë net në vend ojullo. Vetëm se pjellje kanë qenë, me pjellje kanë qenë, çatem, kaq pjellje sa me majt vetëm bretresha, nuk e di. Të më keq nuk ishte. Në muin nëntor kanë fillu pjelljen mas. Në nëntor kanë filluar pjelljen. Shuj. Las pak. Po po. Me fol ton. Cili është? Në muin gusht i kam bërë trajtim terapi me spërkatje me oksalik bletëve. Do të flas për fshatin tim ku jetoj unë. Në periferi Shkodrës. I vetmi që ju kam bërë me spërcim, jam kënë unë, kanë 45 gradë. Mungesa polenit ka kënë për gjithë bletorët e barabartë, si për mu, si për shokë. Po si mund tjetë, për të kuj ke bletët? Unë bletë i kam të në qatë kujetaj, me shokët e mi, që kanë edhe tjetë e veta. A shqishë në njërë kohë në burë, bjeshin në Gjirokastër, bjeshin në Tiranë, bjeshin në Shkodër. Në periudhën e Shkodër, ju bjen në periudhën e dimrit edhe të pranverës dhe në moj, edhe në Shkodër e ndërpret që ju, nuk ka ma, korrekt, gushtator, koshi, edhe nuk ishte. Pra, sa s'ka përtenit për të qita bletë dhe të barabartë, në të gjithë zonin të orë këtu. I da jetë një sekundë. Për katën, ju bona terapi me sprucim, me oksalik të langë shumë, si mas rëzjetë të doktore. Humit e mi e onë zero. Zero. Po ti po krason Shkodrën me rëthinët e të rëthinët? Efeksume më dhe një sapolit. Unë ja kam vunë doktorit në duke disa herë, nuk po bin dhe polen. Nërtëport në shtë aty të ja kam vunë duke, s'po bin dhe polen. Pra, zero, se si e polenit e para bord për gjithë bletë e këti fshati teme, zorës teme. I sa asë bletë sa kam rështu, asë bletë kam trajtu sande. Natë e partë, ju kam pjallë nga 250 gram shërbet. Pra, ju kam bërë trajtim me oksalik të langësun me pika, sikur se më ka thonë. Por, ne, i kam bërë dhonë me spërkatë e ndërë, po, ideja është tu. Në të zonë të shkodës, rruga është jo, ajo që i përnoj dhamë tonë shkretë. Unë mendoj si mori, pra, nërso shumë tjerë, nuk ju bërë në trajtimin, sikur ju bërë në oksalik. A i bërë në trajtimin dhe mërë këtë viti? Po, e bërë, me oksalik, në, me pika. Sa varrohet hapën bletët? Kanë hedhë, dorën e parë, mund të kënë shku, muaj shumë të ka shku 50. Po, unë si kam pas 50, me të podim vjetës e gjithë bletët, që ma bletë e bërë me varrohet në vraja, po talën e të që përqavu? Pse, talë, po... Po, së që varrohet, që ma bletë e bërë me varrohet? Po, të lanë është problem Poleni. Desha të gjoja ydhin, ani, se të kërkoj... Po, Poleni, sësia Poleni ishte e barabart për gjithë bletë, jo për vetëm për bletë e një. Si mund tushti që s'ke Poleni, kur gjithë zonat që janë vau DS, Puka, e që t'afronë në derdhe të bunës për Poleni në mujtë e thatë? Po, visi, po, ajtë e kam studim, mora, e shikon me shokët, ka ndryshim si nata me ditën. Tu e shtamam studim. Më kjo të regu. Unë se kam mësë një ume, në të shokë ka ume, ka 20%. Obzim, a temi të qka, kam i mikun tim, kur dush të jep me kamer, edhe e di që më thotë. I ke bletë koti, dhe thotë mu, se bletë e tue nuk punojnë në hotën, kërse të mjetë punojnë. Aha, aja është tjetër sapë. Nërsonë, por bletë e mija nuk kanë po bukë me syrë, nërë absolute, zero fukache, si për, vetëm mjaltin e vetë, 100%. Po,
të njëjtën, të njëjtën, si që ke bërë ti e bide unë, vit për vit. Unë kam batë një vetëm vjetë që më zuri korona. Vetëm vjetë që kam batë. Zdo bletar mund të ketë një vit umbje, po jo të ketë të reshtë, vit për vit ketë umbje. E kam pas për fojnë temë, sepse unë kam mungu nga bletë. Po dhe unë e kësha... Duhet të jepë edhe përgjigje për periudhën e zogut, nxjerrjes së larvave. Bletë e kanë parashiku të ftoftin që erdhi edhe i kanë thonë doktor Yllit, doktor kena të ftoft. Sepse bleta ka ndërprej, vetëm zog të pikun ka mbajt. Nuk e ka as një vete. E ka ndërprej, një ofë për po, 10 ditë para ka ndërprej vezën. E mbyllën pjeljen, kur kam shkuar në du, da po këshim pinuar tifin pjelje të re. Kur ka ka edhe, e ka mas, një ofë që ka kalu okli, bleta ka fillu prep e ka fillu pjallën. Leta me vjetë... A konsumot e loj bleta, po jo? Kur do? A konsumot e loj bleta, them? Ajo, jo. Jo, jena ten me fatë që ka pas për ju okullit, edhe blet ka ndohet pak. Sepse unë jetë të... Po nuk është konsumit, e, nuk është konsumit, se bleta nuk do vrapër. Kur nuk del bleta me bo orë dhe vjetë, ajo nuk konsumohet, për dire sarin mërë në zju. Po së është konsumit, pëse del bleta jash më burë? Konsum është kur ajo, ajo u shenë larvën, konsum është kur prishë kamësin. Atere, tjerë, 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 t në shok tjerë në ullë i dome, pa të unë jo. Në të folë, se më ndërë prejrë edhe më pare. O, zimer, a të regojë dhe unë që jam shqiptar të të ndërpresë dhe të me gjë. Du vetëm për të qërru diçka, unë i kam bletë të re, nuk kam humje, vetëm si i kam të dopta. Kjo është gjithë ajo, edhe se mos menoni që kam gjelë pa bletë. O, visi, e... Nuk e mendojmë atë dhe nuk e urojmë atë që të ngjelesh pa bletë. Sinqerisht, unë kam çuar një foto na imit, e kam prerë për efekt për etik më shumë se s'do të nxjerrej me atë çunit. Dhe shifë çam thot në Messenger Gzimo. I them na imin, nëse është aty ta nxjerrë vetëm Messenger. Jo, thotë, visti. I ke luftuar paroan në mes të shtatorit kur ke bërë me acid oksalik me sublimato. Jo, kam bër dhe me shifë çiko Gzim çam thot. Si 70 humja, po çfarë them? 70 humja më ka ngel vetëm i bletë, sa ka shku kishte bletë 10 bletë në Kosovë dhe 10 bletë te një tjetër në Zallëherë. U she thot se po nuk do ta them emrin, se nuk është. Jo. E kam fjalën nuk do të them i kam 70 komplet. Është nga Shkodra. Visi, nëse më lejon të do të folë 2-3 fjalë, nëse më lejon. Un po për respekt moshës duhet më fol zymeri. Jem dakord. Prap zyveri para hyllit. Shqo. Jo, une nuk jam për ndërhy këtu, po ju, edhe mushit mu morë vesh ma shpejt me zveti, i ndimon e tjerve për me morë fjallin. Po shqiptarje. Po shqiptarë, vëllaj, une jam kënë shqipni zveriut për Mitrovice. Kështu që... Kur ish fjala për vdekjen e bletëve nga ona Varos, Maqedonët, katedra bletarisë pra fakultetit, bujqësisë kiri dhe metodje, ka bo një studim. Bletët nuk vdesin masovikisht nga Varoja. Varoja, ta shtrasi për Varoja, një e një një ma mirë se unë. Oshë kaktari shumë smundjeve tjera, po nuk është qelë si për me vdek bletët. Ata kanë paguë gzim halimin po e zonë, dhe të bletë të të qiti me hongërë me pi qka dojnë këto, po për varomu si trajtoni me kurqo, viti 4 prej 10 bletë vi kanë zotë 2 bletë gjalla. Mu se merë një qatë shumë, që hum vjetë, ma shumë është aja mungesa polenit, si që thanë para forësit, edhe mungesa bletarit, si së është morë me bletën me ko, edhe këto është ajë qelë, ajë problemin si mas meje. Bashdo një tjertë me syza dhe pas syza. Po, unë për e për mendimin temë sikur në gjitha qarqët evropiane, në gjitha studimit evropiane, do thënë që kanë zjerë, qoftë në Amerikë, qoftë në Itali, Angli e këto, problemi kryesor që vdesin bletë gjatë dimit është ngarkesa lartë me varrua gjatë periudhës dhe në përmjet varruas, varrua përcjell disa viruse. Që ti mundesh me largu varruan
nga kushërja, por viruset nuk mund t'i largosh. Edhe kjo, pastaj bashkëshnu me mungesat e polenit, edhe me këto problemet, jep goditjen përfundimtare. Por, shkaku kryesor është varroa. Duke e këtu... Njëriut në Kosovë, në pranverën e shkume, jo në këtë pranverë që jemi ta këtë orë, në pranverën e shkume, nga 600 mbleti kanë vdek 500 mbleti, a varroja mytja? Gjdo gjo ka shkaku në vetë. Gjdo gjo ka shkaku në vetë. Por... Në Cerana, si mas meje edhe profesor Plungët, Plumb Aleksit, doktor Plumb Aleksit, edhe konstatimin e qatëmisit të Europiane, edhe kur vdesin në Hungari 85% letë për mrena në viti, nuk është, varoja, do tjetë qelë si smundjeve, mi banalën ashtë felë. Se, janë matmeqëm atët hungares, se në kotë një pyti e ka mund. Janë matmeqëm se në... Në më punë të që bëkëshëm gjenit pak ma mirë sa ta. Jo, mas janë matmeqëm se në mund. Në të të tonë, a me të zogu ka thonë një mbret i 5 milion mbretërve. Jo, unë kam pas, një gjë, unë nuk e quj vete më të marë sa ta. Po ta thëmë kështu sinqerisht. A në te mu se quj të mirë, të jelë i përgatitëm në shkollë, të këtë drejtë. Jo, nuk e quj, dhe po thonë, unë, fillimisht, kur kam kënë pa dalë, pa taku, kolegët e mine për botë, në për Evropë, kam thonë të t'jenë ndryshe, kam thonë të t'jenë më të ashtu. Ne kena problem me nivelin e këtyne që merën me betë, normal, por, unë thashë, problemi kryesor sot në gjithë botën është varroa. Pse? Sepse? Që ndohë, të gjithë bletartë edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe nuk përgatisin bletë për dimër. Pra, bleta për dimër është ndryshe nga bleta e verës. Bleta e dimërit duhet se zban që të kryojnë indin dhjamur ose glikoproteinën që i duhet për dimër. Këtë e këto nuk e përgatisin. Shumica betarve nuk e përgatisin. E qa fut? E fut me 10 rrugmiz në tetor, e gjen me 2 rrugmiz në janar. Pse? Sepse ajo blet nuk i ka ato rezervor shimore për me kalu dimrin. Kaq, është kaq e thjesht. Është kaq e thjesht. Si bën ju? O jeni. Ne më pas të falë Ral. Vetëm një fragment. Atë ligjëratën tim, në ligjëratën që kanë mbajtur unë, ju li ka që mungesa vit oligenit si edhe vdekjen e bletve gjatë dimrit. Do më thënë, keni një farë të drejtë e visi që ato nuk janë përgatitura, i më ka munges poleni e nektari e shumë gjera të tira, po të elë si e paro. Nuk ka tjetër të paro. Po gëzimi, po këta duhet përgatitën, shikon, në qose ti e thu vetët betar, do hënë betash në duar të tu, e sot betash në duar në betarit, nuk është në duar në natyres. Por si duhet ta përgatisim më lo? Mirë që e ka varrova, si duhet ta përgatisim që të formoj indin diamant? Atëherë, në çfarë do lloj ilaçi që ti të përdorësh? Dgjoj. Çfarë do lloj ilaçi që ti të përdorësh? Ta marrësh në Amerikë shko merre. Në qoftë se ti nuk e kombinon ilaçin me metoda praktike, je i humur. Si? Atëherë, unë kam thënë se ka disa vite që bëj, edhe bllokim mamash, edhe heqjen e kovac. Në korrik. Ka disa vite që e bëj. Edhe provoje këtë viti, provoje. Provoje në 2-3 blet. Unë kam heqë në gjithë parkun, po të them me kaq pjelli ishte. Si hoqë, ku hoqë ti pjelli? Ose s'kishte mërë pjelli nga korriku, po të them dhe. Ose hek. S'kishte pjelli parë, u ba. Starë, a i ka pasi 100%. Ai ka pas atë mend. I Çinçeliza, ai ka pas. Po hajde po ti lej për hatër 100. Nga një varroa 100 varroa. Po ti kupton se po thon nga 2. Fal, vetëm një sekond. Po thon nga 3. Nga 2. Unë nuk kam dikë dash. O Yuli, një sekond. Unë atë torti që kanë me 200 varroa në zhu. Yuli, po më. Çka ke bëjt më me rregullut? Po ki mirësi një sekond, më kurse më çmene. Jo, 100 pjellje, ndakort jam. Po t'i ledhe, po t'i shtoj dhe 400 gana ime, le t'shkojnë 500 pjellje. Po. Kur të dalin këto mizat e reja, me që e është në periudën e pikun e varroës, a do dalin të deformume, a do dalin me varroën në trup? A thështë dalin, po. Po pra, unë, po të them, plajin e kam bo me ditë, nuk kam hik 15 ditë më shku.
sepse nuk e kisha menjen fare aty, dhe po them të tjetër. Kam bo edhe sprokatje me acidoxalik dy herë, nuk e kam bo më shumë, se të lodhë, nuk të delta kati, me kushdo që e ka provu e di. Pare në atë kalendar së të ha? Sprokatje, nuk me e dena atë kalendar. Nuk, po, nuk e thash, je plotësisht i sakt. Dhe, kam bo Diego Nylo, kam bo test këtë trajtimin vetëm një bletë në kahullë në lamarin që e kishe skuq. Të gjitha këto që thuti, kur ka bletë apjellë e mërën, rezultati është pothuaj se zero. Ta kishë qartë. Të gjitha këto që thuti, me si ajo kushtia dhe ka bletë a mërën, unë kam 10 vjetë që e përdoj acidin në kësalik me lupë, që këto vite dhatë zero dhe vite tjera ka dhonë? Dhe gjë, nuk shkojnë të na vitit njësit. Po këtu jam plotësisht dakord me ty. Këtu jam plotësisht dakord. Që vitet nuk janë gjithë njësoj. Por vetë, a mund të thotë diçka, vetëm diçka. Lutem. Po. E kam vënë re të gjithë detaret kur duan të thonë diçka, përmendin gjithë bota e bën kështu, gjithë bota e bën ashtu. Ky lloj termi nuk duhet të përdoret. Teo, pse mos përdoret? Ta them unë. Bënaj tuaj. Nga Ylli u tha që në gjithë botën problemi i madh është varroa. Problemi i madh është varroa nga smundjet. Këtu në Gjermani ku jemi ne, problemi më i madh që deklarohet janë pesticidet. Ose varet ku është fokusu shteti ora. Në Gjermani kërkohet më shumë mjalt mjalt i pyllit sepse është i pasur nga pesticidet. Ka disa orientime, disa drejtime, a kupton? Ata përfundoj? Po, përfundoj. Filloi dhe i harroi besoj. Po ja burse ti si nuk po i harro zymerin, i harro këti. I harro se flitën shumë. A, mirë. Unë jam bletar i Tiranës, shtektar. Unë jam bletar, kam qenë bletar tamaqar, me thonë drejtë. Tamaqar. Si gjithë shqiptarët, ha? Tamaqar. Edhe unë kam bashkëpunu bashkë me shokun tim, kolegë. Edhe ne i kena mbajt bletët ndimër në një vënd edhe kemi shtektuar po një kosisht një vënd. Kër kemi vajtër në kulot, basi i kemi vjerë, unë duke që ta maqari kam sel Tiranë më për para. Kursa i ka sel në më vëndes. Bravo. E ja kjo është. Pre, unë po bëjë krasive me 100 let, jo me 10 let. Edhe me vit, jo me një vit me 2, me 4 vjet. Tirana në vjesht prej 15 korrigut. Deri në 15 shtator është një katastrofë totale. Në vitet e mbarë. Unë e menda deri për një vit, për 2 vjet, për 3, po e bën 10 vjet ik një gjatje. Po, edhe i them ervisit. Rezultati jot më i lart do jetë vetëm këtë periudhë ti largosh nga jo. Edhe më e mira, edhe më e mirë është dhimbrin ta bësh në zonat malore. Ai çfarë? Tu e gabim totalisht. Tu e gabim se gëzimi vjen bregdet. Po lemo, vjen gëzimi, edhe unë kam gëzimi, kam vërtetimet e veta, unë kam vërtetimet e mia. Gëzimi shon për plan. Po këtë besojmë pra, këtë besojmë. E lam beseden për gjysë viti. Hajlo. Por vjesë, këtë dikë të besojmë. Bletarit e ulta që janë sukseshëm, janë zonët së Elbasanit. Edhe këtu diskutohet edhe bëhet. Se nuk thot një dit, një bletar nga ta dhe të pyet më vla, ish një kërëzitimit. E ka pas, e ka pas për së qendit. Më falë, vetëm se do të të shajraldit. Po pyet e pra atë të oditosni, kur i sila ju nga Korça ose nga Erceka? Unë e di. Ator? Unë e di se unë kur kam disë kërëzit, ato di më marë. Jo, bashkë tjetër ta dish, edhe tjetër ta besh. Ta veprosh, po e vërtetës. O Gzim, a të regoj të shka Gzim? Qarë më të regoj? Gjo, do t'je kam tetor në të korqë, dhe pasaj zbrek. Plumbi erdi në nëntor nga presma, nga fundit tetorit më zë bërfarë. I ka për mashallah, si në qështë. E po më normal, dhije, kur duhet të vijë. Edhe tha, këtë vit nuk do leja edhe nuk leuze do t'i qënë presë, për nuk do leja si në... Gjo, më falë, vetëm një ta do theme, do flasë me pasaj. Ta shi, a ju vjenë korqë, x i përshemë,
vjen në Korçë, rrit deri në fund të Korikut ose në mes të gurit. Edhe kur është koha për të ndenjtur akoma në Korçë, ai në Tiranë. Dhe pasaj nga Tirana na kthehet nga Tetori këtu në Korçë. Por janë komplet anapulla ka punuar me bletën. E më ka lloj lloj për të shqiptarë. Apo ai nga tron gjysmë e Shqipërisë. O gëzi. Folë. Kur ka marr bletët, unë ka marr nga Todi, fillim fare. Po, edhe unë nga Todi ka marr. Po. Ah, po keni ju keni rrasë një, po ikni të po mbyll hajt hajt natën. Edhe kur thash që të dimërohet në mal, nuk diskutojmë mbi 800 metra. Në 500 metra të dimërohet. Ore në 50 metra dimërohet më mirë. Po pra, të vish kur të vish në 50 metra si ja ke zbert të gjitha bletës. Po sigurisht. E, edhe ti kesh me 10 rrugëmis të gjitha tash. Sigurisht. Po jo, jo po ti si tetor ti ke si në kshu ose vjen në gusht ti si në kshu. Po, prandaj po jamon. Ugo pasim ta majqara dhe i sile që me 15 gusht. Edhe i shkatroja bletës. A, pra ja kjo është. O, më shkatrim do jetë si kur t'i silë në tetor, t'i silë në fëtërin korqë. Për dimrim pra, po thonë ju duhet me dimru ati. E, a, ju është të qeshë shkatrim. Pra, më si t'i bërë një dytje ju dhe Matias. O, po t'a shkatrim. Na i bërë një Allah të u bërë të bezdisë. Jo, jo, më se vrit me e në fare, bu. Desha të pysh ju dhe në... Mirë, kure mërë të një vërë. Nga ana e Varroas, kontrolli para sty ndimër në me çfarë mënyre e kontrollon? Atëherë, un bëj çdo muaj monitorim në park. Çdo muaj 10 blet nga dy parçet, nga 10 blet i bëj çdo muaj monitorim se sa Varroa kam. Edhe nuk e lën nivelin e Varroas me shku aq sa mundem, me shku aq sa më ndëmtu bletën. Bëj pak trajtime, bëj izolimin e mamave ose heken e pjalljes komplet në korrekt ose ngusht si mas situatave që tjenë. Edhe kur fillon bleta në shtator, në fund gushtit në shtator me pjall, dhe po thonë, është sikur në prill, sepse mamat i majtë reja gjithmonë, pra një vjeqare, maksimumi vetëm mamat që prodhoj mamat i majtë dy vjeqare, edhe mrekullohesh kur fillon në jo, edhe pyetja ishte konkrete, më fal, ishte konkrete, do të thotë para se të hyjë ndimër, jo, jo, kuptoj, dakor, kjo është një gjë favorizuese. Në korrik, të njëjani park bëj shpërnguljen e pjalljes, sepse edhe shpërngulja e pjalljes do të bëhet te ata bletë që janë me 3-4 mijë, se ndryshe ngelesh pa asnjënin, sepse kur të heqësh bash shpërngulin, edhe bash shtesat, do të thonë duhet me pas mijë, edhe kjo që marr shtesën, edhe kjo që i heqën pjalljen. Pra, pjelljen e heqë të këto që kanë 3-4 mizë. Edhe ngellet edhe për kytë edhe për kytë. Pra për shtesat i dyfyshoj parkun në korek ose në gusht. Që është një armë shumë e fuqishme, edhe dyfyshimi është armë shumë e fuqishme. Dhe do vdesin e një gjatë dimrit. Problemi madhë është sepse bletet që unë trajtoj në korek ose në gusht, ato blet kanë minimum, sidomos atë kur hek kovaten, pjelljen, kanë minimumin e Varroas. Edhe ato blet, në kur të fillojnë me ushqy breznin që të dalë për dimër, se tere del direkt për dimër e breznin që fillon, del direkt blet për dimër. Edhe kur fillon me ushqyat blet për dimër, ajo është qenë mirë sepse prodhon qumsht. Ajo blet e pa dëmtume, edhe prodhon qumsht. Nërsa, në që se ti e ke bletën e dëmtume nga varroa, nga virus, nga gjëra, ajo nuk mundet me prodhua shumë qumsht sa një blet e shneqme. Jo, gjitha këto janë normale, ju dhim, falë, në që ose po marë shumë kohë, më thamë. Pyetja është më konkrete, do të thonë, testet që bën ti për të hyrë ndimër, do të thonë, ti njek një cikl që të arrish në këtë konkluzion, dakor? Që ti, tua bën një test në muaj, këtë test ku bazohet, do të thonë, testi kryesor për mendimin tim, do të thonë, ani ajo që besoj unë, është tjetër, do të thonë, kjo që para që të hysh ti ndimër, në çfarë bazohet, do të thonë, këtë test në çfarë mënyre të bën? Kështë në bëj me mërë 300 bletë për zhë zhjullë, numër në varruat, se sa varruat bimë. Do më dhënë, kjo është testi përfundimtar, do më dhënë që ti mund të marrësh aty ku ke vendosë, do më dhënë që është kërësoria.
Po aty ku ka pjallë më tepër, ku edhe Roma, tepër ka ato zgjoje merr 300 blet çdo muaj edhe i bën testin. Në 300 blet kur bin 4-5 blet atëherë marr mosa, ose i heqi pjalljen asoj blete, ose bën një veprim me të, sepse nuk e lëm me kalu nivelin 1.5% deri në 2 në herë rrallë. Në çës në korrik ngushtash e lë pjalljen e lë bletën pa pjallje fare. Po e ka parasysh. I bën trajtimin me pika me acid oksalik. Edhe ja, ajo blet shtyn deri në janar. Pjedhja ku ndalon tek ju? Pjedhja në çose, shiko. Un ka vite që bëj këtë metodë. Në çose ti e ndalon këtë, në fund të, do thon, edhe nuk e ushqen bletën. Nuk e ushqen bletën në tetor. Shumica bletarëve vazhdojnë të ushqen bletën deri në 9 orë, 10 orë. Do thon, un në fund shtatorit kam kryp punë me rezervat e bletës. Është përgatitur për dimër. Edhe ajo vet nga fundi i tetorit, fillimi i nëntorit fillon e mlel veten. Bëhet edhe te gjenetika, se nuk janë gjithë njësoj. Bëhet edhe te gjenetika, por në fund nëntorit aty në fund të tetorit fillon nëntorit ajo mlidhet. Kaç. Edhe në fazë ti do të thon kur mbaron pjedhja merr këtë përqinje bletësh, thotë. Kur merr pjedhja. Kur ndalon pjedhja, nuk ka më, do të thon, të mbyllur korniza, atë na merr këto 300 blet apo jo? E kuptova nga bim. Ta gjatë vesh, po jo, në korrik e mrapas vetëm bëj një test në ka fundi nga fundi shtatorit bëj një test. Sepse po e trajtove pa pjellje. Me acid oksalik rezultati është shumë fantastik. Me pjellje është lënë për dyshu. Kaç. Por në qëse ti ja kryon, shiko, femra e akilit e varroas është pjellja. Në qëse ti ja heq pjellin, ku të fshijet ajo? Së fshijet asë kërkun. Atëherë, ke, kaç është? Pra gabimi petritave, është që nuk e kuptojnë, që lufta kundër varroas, bet kur nuk ka pjellje, po ke pjellje ke të shtuar. Shiko, dhe gjë, ne nuk, thashtë dhe herën, me se stare, problemi është tu që, kanë ecë që bëjnë edhe studime. Me, po thonë, për në qëse dhe me vazhdu, luftën, unë në pranverë nuk bëjt trajtim fare. Në pranverë nuk bëjt trajtim. O, Endriçej! Po, luam bytyqi! Është nevoja fare, Yli, të bësh problemi që kërë mund, problemi që kërë ashtë, vetëm dy jau që ndalon pjedhja. Qërma? Këtu ku jetoj unë, është vetëm 2 javë që ndalon pjedhja. Kaloj aty o një. Kur 2 javë, çfarë vendet? Nothing. Nothing, 2 javë. A bën izolin mamash apo jo? Jo. Se bëni fare? Jo. Sa trajtime bën vit? 2. 2, ja? Po, një në fund mbas vjeles që kemi në fund, do më në rreth në kënkorrikut, dhe diku aty ka gjysmë e dhjetorit, barë të kota që është. Atër kur është minimumi i pjedhjes. Po me se i ben në gusht, në kori? Shiko, unë personalisht njëki atë biologjiken me shirita oksalik, kjo është një zgjidhje ime. Unë një shumë, se është bujarë i tu, unë një ku shumë këto italian, specialistët italian. Ishte një luftë shumë e molle, për... Kjo nuk ka blokim më. Ishte një luftë shumë e molle... Ska shanse, bërë. Nuk ka blokim më. Ska shanse. Dakord, bujarë. Bletar i thuhet vetit kur bën luftimin e varrozë gjatë pjellës. Pasa shkut bletar. Okay. Luftimin e varrozë me blokim mame. Edhe ta. Apo ai vaj filloi. Edhe ky më demonstratë, ta, edhe ky vërtet me ta. Ona i le demonstratë ona i. Jone. Me mikrofon. Na fal bujar, vazhdo. Po jo më qatë vazhdoj. Apo, hume fillin.
Ndëgjoj, mund ta marrësh fjalën visi se un po ndëgjoj. Jo, vazhdo, se unë i folën a ime që mëllë mikrofonin se po folët e demonstratët. Unë dëgjova gjithashti dhe këtu po debatohet për një gjohë që edhe ne kemi provuar. Edhe ndoshta para, edhe shumë para, se gjohë e blokimi e mamës është më e mira, e kemi diskutuar edhe me Gëzimin shumë më herët se kemi, thot, edhe mis më shumë. Dhe më thonë, unë nuk pajtojmë absolutisht se kam provuar unë më herët. Dhe më thonë, mund nga të regosh atë videon e asaj blete që ke bërë blokimin e mamës, apo jo? Tani. Kjo është tani që të regova unë, është tani. Po. Kjo që të regova unë, është tani. Kujar, përsa unë të betojmë në Zotë, që video nuk e kam bërë vetëm për të vetë me arsye, për të mos ju të reguar më ndjemak, nje? Jo, për nuk kam mendim asi. Nuk kam mendim asi. Edhe e dyta, për të mos ju rënë në sy, bletëricave që bletët i kanë më të dopta. Edhe për këte nuk ju kam bërë video. Jo, nuk kam bërë video. Blokim më me, dakord, mund të bëjmë, po që ti të më thuash se bleta është më e mirë ku të bëjmë blokim më me, harroje pik.com. Se humbasim 50 ditë gjeneratë. Dakord, a është mendimi ytë? Jo, mendim i përvuar, si ku se ke e përvuar ti. O, pra, nuk është mendim, është e përvuar, nuk është mendim. O, pra, u e përvuar e unë. Bojar, nuk mund të thosë se nuk mund të them, ose bëj blokimin e mamës, nuk mund të them se kam bletën kështu të fortë. O, bojar. Nuk mund, nuk ka shanse. O, bojar. Po. Salvatore Zilianin, e të këtë gjuhë e njef. Po. Ti u dhe njef? I njef, gjithë të gati. Në Itali, bloku i Kovatës është tek çdo bletar. Ky tipi që sa bo bo dhe presidenti i një çështë për shoqatin. I shoqatë për linjat e logistikës është diçka e tillë. Ka gjithë vitin që shfaq video, demonstron dhe domethënë edhe në Zoom, edhe gjitha që nuk bëjmë më bllokim pjellje. Dhe e mban çdo 3 ditë me sublimato thotë. Kur është me prezencë pjellje. Edhe ndimër ka trajtimin me acid oksalik, me pika, edhe para dimër tot prap e bën me pra gjatë vjeshtës, e bën me sublimat. Dhe bletët i ka si punën bletës bujarit për Zotin. Edhe, o visë, Giuliano Strasin video, tha, kuar për mëmës, tha, se humbim blet. I tha? E si ka? Me video me nuk bën, tha, nuk ka ecur, tha, se kemi humbur blet, jo bletën. Kur përdorim emrat përveçëm, unë, në që se më keni ndëgju në herë, unë nuk përdori shumë emra. As i laqës ashtu. Unë nuk të them për emra, po kjo që ta shumë, nuk është bletrit si ne, më kuto. Të lutem. Dhe më thonë, sepse një bletrit, si kur jemi ne në Shqipëri, si kur jemi në Kosovë, si kur jemi në Itali, dhe thonë, atë disa janë dhonën shumë për me nxerë video, disa nuk nxerën video, është natyra njërzore, më nëjëtë që nërhyn, bënë më të mirën për që i duhet për parkun e ti, ashtu si kur e mendonë, besoj që gjithë mendonë me bënë më të mirën për parkun e ti. Nuk po të temë, ka dy loj mendimesh, unë them që në zonën ku unë jam, po të them prapë, nuk menoj se do jetë e efekshme blokimi mamës. Atëherë ti po e provu, pse thu kështu? Pa e provu. Po jemi e zonat varfra, më jështë në mujnë majë. Po pse thu pa e provu? Të lutem, pse thu pa e provu? Po mirë, po e thot visi, ndoshta që nuk e ka provu, po e kam provu. Po le, ti e më të ndetit. To janë mua bete që po diskutohen me të ndetit. Të i detit. Tu po flasim, për një praktik, që në qovë se unë bëjnë blokimin e mëmës. E thot Giuliano Straci, atë më më largohi me kohë. Nuk ka nga jo ma. Më Giuliano Straci hanë bukë në Itali. Unë ha bukë në Shqipëri. Po, më thonë, bukë është bukë. Po, të lutem. Po, vitëm. Ta, që... Aje thot, ajo ma, në ka përvunja. Në ka përvunja ti, letaria 50% është 50% është shkencë, 50% është punë. 50% është shkencë, 50% është punë. Dhe 50% që i shkencës, hynë pak njerës. Dhe 50% që i punës hynë gjithë betartë po deshen me hynë.
Kështu që unë po ta bëj një pyetje thjesht. Ma tregu institutin që merret me mbështimin e mëmave në Shqipëri. Zero. Ndërsa këtu kemi Bolonjën. Ti nuk mund të thuash të krahasosh Italinë se Italia është 50-50. Kur po të arrish rezultatet e Italisë që ka këtu shkon me shtektim 120 kg për familje betësh. Ma gjetë një në Shqipëri ku shqiptar. O bujar. Po pra, unë të dojë të thonë. Ta mëse diskutojmë për mjatë. Po diskutojmë. Me blokim mëmë nuk mund të arrish 120 kg. O shoku. Po shoku, me blokim mëmë nuk arrin 120 kg mjatë, se nuk arrin kohën ajo për të bërë 10 kg për vetë, jo për 120 kg. Jo mua, jo më. Ti mund bërë 108 kg mjatë, po nuk bërë cilësinë, bërë sasinë. Do më thënë si vlesën cilësinë. Ska lidhe cilësinë. Me cilësia përsojnë, e sasinë e pigmenteve, të ngjyrës, të shijes. Po e din ti sa kullos ka këtu? Ke qëndër njërë në Itali? E din që në kohën akacës një familje forë në 10 kg akacën ditë. E di ti? Ore, nuk ka rëndësi, është edhe raca, janë edhe rejtë. Dhe e raca, se ti kam di gukën. Falë një sekundë tani, se po uqërë janë me shumë vëmë. Kam di gukën, dhe kanë zhuar shumë. Ogzim, obuja. Ju lutëm. Vedëm një sekundë. Respektoni pak anë, më falni, një sekundë. Respektoni pak anë, sepse dini shumë mirë se një kullos në 500 metra, në 500 metra ka diferencë, do më thonë bletarit nga bletarit. Gjergji. Jo imagino, do më thonë tek distanca, do më thonë Shqipëri, Itali dhe vendet tjera. Falënderit. Gjergji, vedëm diçka. Kjo është një praktikë që ne shqiptarët për e kemi mësu nga italianët vitet e fundit. Për mendimin tim, më e mira është zhvullosja e pjellës dhe me ja hull kretat pjellë në mujnë korrik gusht që s'ka bletë të fare. Dhe leta nisi prap nga e para. Po, visi, ata dhe isha të pysun të jo vla, ndimër para se futër bletë ti, bërë zhvullosjen e atë sajtë bëllë që kishet, që koje se sa kishe. Unë në dimër, gjergjë jo nuk e kam bërë, unë në dimër kam bërë trajtimin me acid oksalik në dimër, dhe më thënë në mujnë janar, 4 janar, 3 janar nuk e majmë në sveqen datë. Jo, më falë, pas ka qenë, kemi qenë ditën e kryshimit, 25 dhe po. Visi, kur e bërë e trajtimin, visi, e bërë e trajtimin goqëllato, e? Po. A ke posë dhe dëmëtim të misa dhe? Zero. Zero, zero po të. Kur të dëmëtu në misa të ty? O, la, janë kanërat gjatë, mas të djetorit, kanërat komplet ato kod që bleta dilë në kulot. E më falë një pytje, ju po flisni për blokimin e amave në gusht apo në dimër, se e unë ba fjellin e diskutimit. Në verë, së kërë. Në verë, okej. Okay. Okay, se unë këtë vit do e përdorë në gjysmën e koshereve. Dhe si tha Ylli, asgjë nuk është e keqe ta provosh, sepse varet si të del. Qofse mua do më dali praktik pozitive, jo Giuliano Straci të thot, po dali dhe baba e Giuliano Straci të thot, unë do atë praktik do të aplikoj. Bletaria është dhe eksperiment, edhe duhet të eksperimentoni në qikë, metodat të reja. Ta thash, asgjë nuk të pengon të eksperimentosh për shumë në 20% të parku tëndë. Po që të njësemi me emrat përveçëm, sepse ka thënë kërë këshu dhe mos e provoni, mduket në qikë ekstreme, kuptonë mduket në qikë ekstreme. Nuk ka asë një loj problemi që të provosh, dhe besoj që do të kry funksion të këti me kulotat duke pa klimën që thuti që ka kulotat në stop. Ama, edhe Italia është vend që njifet për kulotat bolshme. Mirëmbrëma Ylli. Kur arrin të diskutohet në Itali që është rezultative, apo jo? Në qëse dojmë, unë ja jep, ja kam tregu, po ja jep prap se si veprajon. Në që, ta mund të aprovojmë? Atëherë, unë pash, ka dy mënyra që, ose dhe një mënyrë tjetër, problemi kryesor është si ta lënë papjellje. Se si e lënë këto, është mua beti tyre, përstaj. Se mund gjerë, këtë njëse mund gjerë një metodë që mund të shpikin vetë shqiptartë, një metodë që ta lënë papjellje zgjojnë. Mund tjetë dhe me e mirë se e italianëve. Po, pra. Doktor dhe së keni arruar një gjë. Folë, Cokolli mund të bëj kur të doj, se ka bukfastin.
Ylli nuk e di çfarë bletën ban, po unë nuk e bëj në ver bllokimin e MM-s, sepse po e bëra. Jo. Uja. Shikon. Ti thu unë nuk e bëj, jo sepse ti merr qyn çm ti paragjikon, qyn po jo që nuk e bëj. M'fal, m'fal, nuk paragjikoj. Unë njoh racën e bletës që kam dhe për atë tham nuk e. Për një racë kena më karnik, kena ti e ke pak më bletën e kam pak më kështu pa. Shikon. Faktikisht karnik abonotu, faktikisht karnik abonotu. Or ju, o, jo se vënohet. Po, provojnë më njëherë, provojnë njëherë, provojnë njëherë, provojnë. Ajo, provojnë. Ajo mëmë që do blokoj unë për tre javë dit, do ta hudhi se nuk fillon pjell më ajo. Maroj bleta, hiku. E, kjutem, sa të pjell ty, ato tre javë, sa të pjell aja bleta jote, e famshme në korek, sa pjell, kornis. Nuk i kam numruar. Një kornizë, në që se ka përfat shumë një kornizë e gjysë. Pra ato përblet të vdekë si përdekë. Doktor, unë jam lartësim bitetare 860 metra, se të vike unë ajo fatësira që thua ti është pak e pa mundur. Dakor, Luani sa aplikon do të. Luani jashtë diskutimit. Mjë dhe mikrofoni, Luani. Nërsa metoda tjetër. Luani, 860 metra jam unë këtu. Po shokoj. Po fol bujar. Po do të foli bujari, po do të jap një këshill se nuk më takon që të jap këshill, po duhet ta jap patjetër se. Po jo, më tash. Dio. Ti në qofse ti jot. Po mi, ti në qofse thun, prit, dakor, unë pranoj këshillin tënd. Po në qofse do më japësh këshillin, mos i futa të parashtesën, mua nuk më takon të jap këshill. O jepi. Atere mos e thuj atë që mund nuk të këtë jap këshill. Edhe unë pranoj, sepse pranoj jo këshill, jo nga ty, po edhe nga një fëmijë 5 vjeçar, sepse këshillin gjithmonë do e kaloj ka i filtri i kritik. Do të ishte mirë mos ta jepja, se po ndodhë shpesher në këtë emision. Fol. Domethënë, babai Gjulian Nustraci të përmende. Qa hyn babai Gjulian Nustraci këtu? E po tashin qofse ti nuk je i aftë, ti qofse nuk je i aftë, kuptosh atë që thash unë. Duhet të kesh etikën. Duhet kesh kulturën personale. Që e përzien babai Gjulian Straci? Cu deshku nuk të qenë Gjulian Straci. Qa bën babai Gjulian Straci që nuk është një jetë? Ajo është mënyrë shprehur. Ashtë mënyrë shprehur. O bujar. Kërko falje. A i zotëria, 14 vite ka përprovë këta që do të bështi. A i 14 vite ka përë blokimin e mamës. 14 vite. Ke shumë të drejtë, bujar. Ti do të bështë 14 vite të arishë në rëzbratin e ti. Ke shumë të drejtë, bujar. Po më digjo. Kërë thash babaj është shprej e shqiptare, që thimi. Jo a i po edhe. E undër. Au, ofendova Giuliano Straci, nuk, ha? Apo ofendova babajnë e Giuliano Straci. O, bujar. Bujar, e pranoj 100% këshillën tënde, dëgjoj këtu, e pranoj 100% këshillën tënde dhe të betohem. Në qofë se du të apërmën të herë tjetër Giuliano Stracin. Po jo, Giuliano, asë këmë fare. Fal, babajnë e Giuliano, si Giuliano... Jo, tjatin. Tjatin, sepse a Giuliano du të apërmëndu, po qofë se apërmën dhe njerë tjatin e Giuliano Stracin, atër e më përjashtoni nga grupi. Po, jo, nuk kemi nevojë të... Ej, o bujar, me vërtet ke këtë diskutim tjesë, po më duke shkallamamër, burë. E kalon me vrejtje këtë radhë. Shiko, me që është aqë etike për Yudhi Matian, puna e mbretreshës për izolimin, ose si që dhe vëritë. Aplikimi i bletës që të bëmi zhvullosin e pjedhës që kemi, do më sa të vendosim të vëmë për blokimin e bletës. Ka punë shumë rëa. Gjegji. Bezbulosin. E njëjta gjë rezultatin. Gjegji, e njëjta gjë është vetëm se ka punë shumë. Ka punë shumë ajo. Zhvullosja. Zhvullosja ka punë shumë, do të kapish kornizën, të hapish zgjonin, të vëmë do të merësh, ka punë shumë. Edhe unë që më një numër të caktum bletës nuk rri. Nuk rri. Pra në thëmë unë që rëndësit ka metoda, rëndësi ka që në një moment, kur dënë me ba trajtimin për varroa, momenti më i mirë i mundshëm është tjetë pa pjellje. Se si e realizon, ti, ose dikush tjetër, këtë është muhabet tjetër, përste.
Principi është i një princip, principi është i njëjtë, realizimi varet nga çdo bletar pas. Po. Jo, unë për shembull kam bërë tash edhe herë kam bërë kosin e edhe pjellin. Por heqja e pjellis ka një rrezik sepse mamat e reja ka raste që në kurrik bamard koha shumë e mirë, kanë edhe nga 3-4 pjellje. Edhe mirë, po ti heqish një betë 3-4 pjellje është shumë e madhe. Edhe ajo rrezikon pastaj për me kriju dimrin. Aty duhet të kesh kujdes. Dakor, po ti the që ajo që sa do humbish në ato 3 javë, në kuptë drejtë të më dhe. Ja, shi se ka një problem. Ka një problem këtu. Për shemo, mamat e vjeta që unë majë me ba mamat, që mund të ka në një që shkon 3 vite, në korrik e redukton pëthuj se një korniz pjalljen. Mamat e reja nuk e redukton. Am kupton. Edhe unë heqjen e kovac, do më thonë, ose të pjalljes, që bëj shtesat në korrik, e aplikoj të ato që kanë të paktën 2 ose 3 si prina sipër, do më thonë gjyskate, se unë përnej me gjyskate. Am kupton. Pra, të një betë e dopë nuk e bëhet punë, sepse ajo nuk e qafiton të ajo, është e dopë. Atë ose mund t'i bësh një tretim tjetër, ose më kupton. Pra, problemi është që ta lesh pa pjallje. Edhe tretimi do të bëhet njëkohësisht në gjithë parkun. Dakor, kjo është një mënyrë të mëndonë që ti e aplikojnë në zonën të në ka rezultate, dakor, është mos e pranoshme, sepse se cilin në zonën e vetë. Ajo thjesht ajo ideja të më thanë që e izolimit mëmës të më thanë në kohë të caktuar që nuk ka pjedhje aq favorizuese, më vilin dhe pytja tjetër nga njërë mendoj si Sokoli të më thanë që si kur të bëdhe zhvullos e kësaj pjedhje nuk do jeshtë edhe një test për të vërtetua të më thanë sa ajo koloni ka vetë pastrim. Ka punë shumë. Detyrimisht që është mamën të izolosh edhe ajo punë është të më thanë. Si ishte ajo ideja e zhvullosjes së pjellit se nuk e ka pa unë. Po e zhvullos me pirun pjellin e kuptoj. Në këtë rast ke ungjen e mjaltë, ke ungjen e se ishtë këtoni të gjatësi plejt në qovë se do të me pjellje tja zhvullosës. Ndërsa, kur e bë blokimin, ti nuk ja këtoni jetën bletës, se bleta pa pjellje e shton një gjatësinë. Tjetra, përfiton mjaltin, se atë mjaltë do ta përfitonin larvat, po e përfiton tin, kur s'ka larva. Do me them, ka shumë anë pozitive, blokimi pjelljes. Ka dhe gëzim, gëzim, unë që kur e vendosa që do praktikoj këtë metodë në gjysmën e koshereve që kam, kuptohet edhe truri fillon se duhet bëhet edhe një plan, sepse edhe njëherë kushtet nuk janë të njëjta të mia si me ju në Shqipëri. Duhet bëj një plan kur duhet ta bëj, duhet kam filluar kam bërë dhe Excel, si themi në Excel sheet. Aplikim në Excel ditët si në çfarë ditë duhet aplikohet, kur i bie dita 21, kupton? Pra, nuk është thjesht Bënë me laps, me kompjuter mos e bënë me laps. Pra, duat të them, ideja është e mirë, por ideja nuk duhet të marrë copy-paste, nuk duhet të marrë shablon, çdo njeri duhet të avërin qik punë, mandje në punë, të filtrojnë qik esencën e, për shëmull, unë nuk jam dhe akord me prishjen e me zhvullosin e larvave. Dhe të ashtë mua logaria më ndilë më shumë pozitive, si pas gjithë provave që kam bërë, sepse tash i kuptohet, e thashë njëherë, principi është i njëjtë, mos pasja e pjelljes në koshere, kjo është principi. Tani problemi është të shkatrohet pjellja që ekziston, apo të mbahet 21 ditë mama e mbyllur. Ashtu. Për mendimin tim, në qoftë se të shkatrohet pjellja që ekziston, mund të fitojmë diçka në ditë pjellje ditore të mamës, por këto larva që ne po i prishim, do të jenë larvat ushqyese për bletët e reja që mama do filloj të pjellin bas disa ditësh. Apo jo, këshu i bie, se ne në qoftë në shkatrojmë, hapim ato. Mos i shkatrojmë, më bëj shtesa. Edhe kjo mund të ndodhi, por unë nuk preferoj të imbaj po në koshere, sepse ato blet, pa mvashisht mund të kenë varroa, pa mund të jenë blet ushqyese shumë të mira. Në bas një sinjë ditëve? Jo, edhe
Po pra, edhe mbas 21 ditëve. Po. Ato mund të jem, sepse mund të jetë mund të jem blet që do çelin 2 ditë para trajtimit. Më kupton apo jo? Është zinxhiri i pjellieve. Pse ti vrasun? Pse ti eliminoj ato blet që do çelin 2 ditë para datës pas ditës të 21-të? Ato blet që do të çelin 2 e zëm një javë, ja 5 ditë para datës ditës së 21-të. Pse ti vrasun ato? O kolo. Përshëndetje të gjithëve. M'falni për ndërhyrjen se po ju ndjek me vëmendje. Nuk ka nevojë ta bllokosh 21 ditë për këtë. Jo, dëgjoj. E kam 14 ditë bllokon ata. Shifet ajo. Shifet shifet tabelën që e kam parë tabelën, e kam parë tabelën dhe e kam bërë. Ashtu, e kam parë tabelën dhe e kam bërë planin vet. Problemi janë meshkujt e drejtë, ashtu. Dhe ku punë me meshkujt? Ku kemi meshkujt? Ose ka meshkull do ta lejë 24 ditë pastaj apo? Sepse mashkullin, nëse mashkulli rri më shumë në hojë të mbyllur. Dhe nëse ti nuk e bën e kam bërë këtë plan disa muaj përpara që kur vendosa. Ka meshkull në korrik ngushtë? Si skamër burr? Si skamër burr? Ku jeti në Tiranë jetu ti? Si skamër burr? Si paska meshkull? Je në Holland o bos. Çapo flet paska Un po ta bëj me atë plan që unë e pash planin tënd. Bile që unë, kjo ideja jote, sepse e the dhe radhës që kaloi, më kupton, ideja jote, unë kam 6 muaj që e kam bërë, se thosha, duke futur në llogari 10 ditët që larva është e pambyllur, larvat e reja, mbas 21 ditë që është e pambyllur, atëherë mund të bëhet më herët, mund të bëhet më herët, por, po të llogarisë është dhe meshkujt, i bie pil 21 pastaj. Sokol. Prishim ato që di se çan me mesh. Po triu tash kornizë të prish që lizët e meshkëve i bie që un tri gjithë ditën me koçere më bu. Sa korniza mund të kesh që liza meshkësh po bu. Mirë. Sokol. Fol Elvis, fol. Ka Indriti u habit që gjindën meshkën korrikë por si Indriti qyn maj kërkon të meshkën me piskatorë që ne ty kap në prokoçere. Jo, më lam, kam meshkut, që po flet, kam meshkut deri në fund gushtit. Biles në kolonit e mira, me, kam meshkut që hynë dimër. Të kolë, ka bëftoftë në një jullë? Shumë ftoftë, shumë erë, e shumë shije, kom, më falni për shprejen, po, ko e keqje. Ja njës shime, oprish dy njërë. E meritojmë, Sokol, kam një pytje për të shkujnë, shumë, e kam, jaja, kam këshu, private. Ok, më bëj privatisht të tëre. Ma se banë këtu. Jo, pytjen për bëjnë që, do më fanë, privatisht dhe të shkuj, po do të pysë kush është një institutet më të mirë në Holland për bletën? Universiteti Leiden. Ok. Leiden, deri tani. Por janë, jashtë një universitet në Limburg, në jug fare, por nuk kam parë në studim serios, jo serios, po, sepse problemi është që studimet kryesisht bëhen në kuadër të doktoraturave, më kupton? E marrvesh. Dhe varë sa doktoratura, për shumë, universitetit i vendosë që këtë vit do bëjmë 20 doktoratura, 5 në financë, 10 në, më kupton? Ata nuk japin shumë, mendoj unë, nuk japin dhe shumë rëndësi bletarisë, ndërsa universitetit Leidenit ka çdo vit një ose dy doktoratura ka për bletarinë. Okay. Po deta shi, dhe më thënë, vitet e fundit kam parë kërësisht tema që më shumë i dinim, më kupton? Po vëse ne për studim mërë në lajgjë së burë, për ne i dim. Atëherë do t'jo them diçka, ishe të lexu një studim që kanë bo dy grupe bletarësh, Piemonte Itali me francezë, me një pjesë francezëve. Edhe ato arritën në përfundimet, 3-4 mujë që i kanë zerë përfundimet, ato përfundimet që ato më rritën, do të thonë, pra ishin përsëritje, ato i bëjën të 5 vite. Ato përfundimet që ato më rritën, do të thonë, ata kanë bërë studimin e vetë e kanë ashtu, unë ka 5 vite që i aplikojnë parë. E marrësh, po. Kështu që... Janë disa gjëra që ne duhet kemi parasysh. Problemi jon kryesor ylli është që unë shoh që ne kemi një çik ndjenjën e inferioritetit ndaj të huajve. Kjo është një sekond. Unë në vitet 94-95 kam bërë përkthyesin në Shqipëri me italianë dhe anglez.
Ndëgjo mirë. Po. Atëherë flitë kush gjuthuja, edhe problemi më i madh kur kam taku për herë të parë italian, kam kuptuar se nuk do të jenë si ne. Kam thënë do të jenë, nuk e di me brenda ose po. Ato na qushin ne kështu. Si njerëz kafsh, pyllit. Atëherë kur kam bisedu me ta, e kam pa që ato nuk është se kanë një nivel kush e di çfarë. Ne kemi nënversu veten. Problemi i jo, nënversimi është tjetër nga inferioriteti. Ne jemi inferior jo sepse nuk jemi të zgjuar, jemi inferior sepse nuk kemi pasur të njëjtat kushte edukimi shkollor, edukimi shkollor. Nuk kemi një start, njëjtin start, nuk kemi nisur njëjtin start. Ashtu. Por po të them, unë sepse unë kam jetuar dhe në Zvicër, kam jetuar dhe vende tjera, më kupton, dhe shifja që shumë shqiptarë nisin me atë idenë, u zviceran, ke parasysh, edhe unë kurse kam pasur këtë problem, kupton, ideja ime është, e para ka qenë ta kuptoj njëra atë, pasajnë, kjo fësa i ka diçka më shumë se unë, ta mësoj nga im, kupton, nuk kam fare turp ta mësoj diçka nga një tjetër, por në kjo fëse ne nisim me idenë që filani është i huaj dhe di më shumë se unë, e kemi gabim. Edhe pas 30 vitëve demokraci, edhe pas 30 vitëve demokraci, e kemi këtë në vlerësim. Unë e veri në punën tjetër, do thonë, jo në zanatin tim mjek veterinër, do thonë, mund vi një nga Austria ose nga Italia që mund tjetë shoferi i furgonit, shoferi i mallit, i kanë mësu 2-3 fjalë, sepse ai atë mallë shetaj, vitamina ose kripa minerale ose diçka, edhe fshatari jonë, thotë, ky është doktori. Edhe dëgjon atë, ai është shofer. Shofer kamionit, ke parasysh? Për të transporton mallin. Jo vetëm kaq, po edhe ata na shohin ne me një çik sy, ke parasysh, se ata bëjnë një tip si themi ne asociimi, si themi krahasimi. I varfër is stupid, you know, i varfër është budolla. Po që i varfër është budolla. Disa prej tyre sepse kuptohet, ashtu. Unë kam pasur, se, po të shqipudarim që nga tema, po duhet them që ajo përplasja ime e parë me kulturat e huaja, ka që unë kam qënë një ria tere, në Tiran, edhe erdi një grupë amerikanës që donin të ndimorin me mikrokredi, peshkatarët e Vlorës, peshkatarët e Durësit, e po mirë, unë bëja si përkthysin, një ditë bëra si përkthysin, nuk isha përkthysi kryesor. Shkuan Vlorë në një salë, në një shkollë, unë mblodhën, këta ishin dy çuna të ri amerikanë me kollare, me kostum, me të veshur kreko, të ruajtur, të qethur, edhe filluan të jepni mend si ecën ekonomia biznesit, ne do ju japim mikrokredi, që ju të vazhdo të zhvilloheni, ata gjithë ata që ishin ato, peshkaregjët aty gjithata në atë kohë kur vajta unë, transportonin në Itali refugjat, ata e kishin gjepat tot me euro. Ashtu. E këj thoshe në dojë ndimojnë, bë, i tha njëri, sa po sa shkredia, tha, po si fillim, tha, 5.000 euro, tha, po në 5.000 euro i kam gjepë më burë, tha, që po fleti, tha. Ke brasysh, komplet idiota. Po mirë, tha, qa ju duhet ju e që të ndimojnë? E foli një tjetë një kopil, tha. E di si shmobit, në silin ca makina që numërojnë ato paret, tha, sepse si ja dalim dot. Dona, ju ishte përplasja ime me të huajt, sepse shof që nuk e kam përbujarin, për shof dhe tjerë, filani ka thënë këshu. Dakord, e ka thënë, shumë mirë që e ka thënë, por gjithmonë, para se ta lexoni, para se ta kuptoni, vërin që kësyzet kritike, filtrin kritik tuajin, qarë nuk shkon logikisht me ato që di ti. Se për ndryshe, e mersh të lokum, edhe del keq pastaj. Si, në pastaj, në tërë se ta janë mbra për neshe, po, së konë. Ja, gabimi, të jitë nga, nuk thash, nuk thash. Në pastaj, në vlerësimin tuaj, ta janë mbra për. Nuk e thash këtë më bujarë. Po, si dhe? Nuk e thash më burë. Thash, a burë të përpër me fjallën e të bundu? Jo, mërë, jo, edhe njërë të thash bujarë. Me që ofse, po e ti po thua të që të thash unë, po thua ti, unë këtë se marve shumë. Po për të bëj një pytje shumë thisht, se i ke nga Shqipëria? Se i ke nga Shqipëria? Për arsyet e mia më burik nga Shqipëria. Gjithë kemi arsyet tona o Cokoli. Da o Bujar, nuk do të hyj në debat. Ne nuk kemi po për numrat lekët ne, por ato i kemi në Itali. Mi ti kjo, Bujar, nuk dua të diskutoj me ty. Sepse exagjero, mos e exagjero. E humbi këtu vlerën ky zumi këtu. E humbi vlerën. Po flasim Europa, biçi, Delia, Pula, Gjeli, Cokoli, ka diu. Dakor. Cokoli. Fol Juli. E tha mirë Zymberi, tha. Po të thonë se çfarë.
në çfarë çdo njeri duhet të flas, kjo jo të njerit debatojnë këtu. Shkencore për fashumin. Ka lidhje me të shqyrit, domethënë. Ka duhet se italianët janë brapa tash tipa. Ai dëgjoi tash. Zotekmia. Po ylli, doktor ylli, te ishte në Piacenza para 2 muajsh. O bujar, bujar, bujar po bëhesh i bezdisë. O bujar po bëhesh. Bujar po. Mos e nuk ka krip kjo gjë që thonë, nuk ka krip. Ikun Piacenza për të marrë rezultate pozitive atje, për të parë detarin ku është. O bujar, bujar, un kam qenë edhe në Hanover. Ke qenë, ta them unë ku ke qenë. Prit, prit. Edhe kam aty kam qenë në Amerikë aty. Prit, lutem. Jo vetëm nga Shqipëria. Prit, prit. Un kam dëgjuar gjerman që ju thonin italianëve janë fshatarë të Evropës. Un kam dëgjuar gjerman që thoshin ne marrim sikim Piacenza. Sikim Piacenza. O bujar, nëse do nisësh me këtë, o bujar, dëgjoj këtu, nëse do nisësh me këtë psikologji që ke ti, edhe un po ta them, holandezët nuk i hedhin qyrret, nuk i hedhin italianëve. I urrejnë italianët. Ashtu, edhe un po ta them, jo se holandezët e kanë të drejtë, mirë se kanë shumë gabim, kanë shumë gabim që i nënvrefsojnë italianët, por në shumë gjëra nuk kam çarboj, por pajtohem me ta. Tani edhe un po ta them, ti mos deformo fjalët e mia. Un thash, nëse dëgjoni një njeri që di më shumë se ty, dëgjojeni. Por gjithmonë atë që thot ai, shikojeni me një palësyze me filtrin kritik tuaj. Unë, në qofë se e përmenda më herët Giuliano Stracin, e përmenda Giuliano Stracin se me këtë që donë të aprovoj ti të ashtri, a i ka aprovuar 14 vite. E që do të thotë kjo? E që do të thotë kjo? Që ti mos të aprovoj ti humba asë 14 vite, kjo është? Jo, për jam mërë që po fletë, për jam, për jam, je gabim, për jam, je gabim. Ti pas 14 vite shto më tuash atë që thotë Giuliano Stracin. Ai se ka bë provën për ne, ka bë për vetë. Bujar, je ka bë mua, jo për ty. Je gabim bujar. E po më ndiqe. Ti mos humbas 14 vite. Kta ka bër. Bujar, je gabim. Ka. Do të thonë, po ti më shumë se ti më shumë se. Fal ylli, fal. Ti ylli fal. Ti do të shkosh 14 vite tash ti për të ardhur në konkluzionin që Juliano është tash ti. Jo më dakord. Ore, a do të dëgjoj këtu. Ket flisht Nikolaj. A do të them ti Giuliano Stracci është mbreti bletarist? Ta them rbu se s'ka bërë fare. Po dua unë që të më thuash ti. Po atëri çka kërkon se s'po të marr vesh çfarë kërkon ti? Jo, nuk do të kërkon çka po të them unë. Mos hum 14 vite. Kjo është. Dakord, më kam qefti humër burr, ti ç'a do ti? Ti kam qefti humër burr. Nuk kam qefti humër burr, ti ç'a do ti më vlen? Çarketi më burr. Po Ylli, a mund ta vazhdosh fjalën lutem edhe? Ylli vazhdo Ylli. Të shërbej kjo pjesë e fjalimit ton për të bërë pauzë. Për atje në Holland, domethënë, sepse dy gjëra që ndohen sot është përdorimi i prebiotikëve dhe probiotikëve të bletët. Si qëndron fakti atje? Ylli e kam shpjeguar dhe herë tjera, holandezët janë në qik konservator në bletari. Ata nisen nga parimi sa më natyral, sa më pak të ndërhyjm në zhvillimin natyral të bletëve. Biles, në parkun ton nuk përdoren fare as probiotik, as vitamina, edhe këtu në Hollandë, shof dhe bletat të tjerë, nuk përdoren absolutisht jo. Më kupton? Ashtu, ka bletarë që janë turqë ose marokenë që sjellin nga Maroku ilaçet e tyre ose probiotikët e tyre, i provojnë e shohin që s'ka, i provojnë një vit e shohin që s'ka në një farë rezultati dhe e lënë atë muhabet, kupton? Pra, ne nisim nga parimi që e para nuk duhet të lastojmë bletën, e dyta sa më natyral të jemi, dhe e treta është që në qofë se bleta, si të them, nuk ka nevojë shumë për një diçka, atë pse do ja japësh? Më kupton? Dhe kur nuk ka nevojë, pse do? Kam përshtypjen që në Shqipëri gjërat më shumë jepen nga këshillat e të tjerëve, pa e ditur qartësisht se çka ka nevojë bleta jote. Nga që dëgjon filanin që po jep ujë me vitamina bletës, po do i po jap dhe unë ujë me vitamina bletës time. A ka nevojë bleta jote për ujë me vitamina? Mirë, mund t'i bëj, kuptohet se vitaminësh, mirë, mund t'i bëj, por a ka nevojë? Kjo është, të thash, ne jemi që konservator në bletari, mundohemi sa më naturale, sa më shumë gjëra i kopjojmë nga Gjermania, shumë gjëra vinë shablone nga Gjermania, por edhe ato që vinë nga Gjermania, gjithmonë shihen me një sy shumë kritik, jo në sensin e keq të fjalës, më kupton, por
analizohen si mund të adaptohen këtu në Holland praktikat e Gjermanisë. Në çështë të po ta çoj një link të tatit të zotëris, një studius që është në një ndër studiusit më të mirë që kam pa gjerman, që bën atë që bën mbajnë parkun pa mjeku. Do të thënë më atë kornizën me që fut një kornizë kështu 28 ditë. Ai kuptoj. Ai metodë është e njohur, kupton? Ai Rudi ka e tregoi një herë, është një metodë e një italiane që kornizën e pjellës ndan në tre seksione. Jo. Si e bën ai? Po si e bën? Ta japun atë. Okej, më dërgo linkun tash, Po ta thash, edhe një herë ne këtu në Hollandi jemi çik jemi. Shqiptarët përdojnë shumë produkte për bletët. Aqë shumë sa që unë që i shes nga i herë thëmë si ku si ka mundësi. Se i kërkojnë, am kuptonë. Mundo është i thush, dhe gjohë, kësë duhet gjohë, të adin, të adi unë, thot, a më të dhënë lekë. Për gjigja është kështu. A më të dhënë lekë, thot, adin, të adi unë. Kje për asyush pra që të më rrinë dherë këtë nivelli. Por, problemi është sepse përdojnë aqë shumë produkte, sa që e kanë qakordu edhe bletën komplet. E marrësh. Kështu që edhe humjet janë shumë të mëdha, Në fatkeqësi, humin 50-60% e bletë çdo vit, pa një vit që e shkakur. A kupton? Nuk di të them, nuk jam Shqipëri, por nuk kam e para punës, nuk di arsyet e humbjeve të mëdha dhe e dyta thash, nuk jam atje, nuk di çfarë them, nuk di. Por këtë vit edhe unë nuk i kam bletur, unë këthash, kisha 7 vite pa asë në humbje ndimër, këtë vit kam humbje, nuk e di, do e analizoj, do e shof, do mendoj, pse i humba e tjerë, më kupton, kush janë shkaqet, por prap nuk do kaloj në ekstrem, them, me kem gordën për këtë gjithë, dhe gjej ilaçin më të fort, ta përdor ilaçin më të fort, për... Shiko, nuk varet çdo gjë nga ilaçi, këtë e kanë gabim, nuk varet çdo nga ilaçi. Unë, ilaçi vetëm që përdor është acidi oksalik kundër varroas. Kjo është asgjë tjetër. Po nuk ke nevojë tjetër. Ashtu. As bugaçe, as shirup në vjesht, as shirup që ti stimuloj bletët në paradimrit. Këtu është tjetër gjë pas se ti ke kullotën, ndërsa ato Jo, problemi im këtu është që nëse unë stimuloj bletët paradimrit, këtu ekziston shansi shumë i madh që të prishet koha në mes të marsit. Është problem. Dhe nëse kolonit janë plot me pjellje, bukfasti e mbaron shumë shpejt rezervën. Ti lam edhe shokët me pol se. Atëherë m'fal, vazhdoni tjerët. Rëndësi ka koncepti që kemi për bletën. Më dhe si funksionon familja e bletës. Kjo ju mungon shumë bletricave që nuk e kuptojnë si funksionon bleta. Pasaj përfundojmë, do më thënë, në umbje, do më thënë, vit pas vit i bin vetë umbje. Nuk e di. Ti gëzim, jepë përvojë në tonë e këtanë. Po. Gëzim bëj një pytje unë ani, që se ka mundësi. Po. Kur thua, do pëthën, fidojmë, do pëthën, të kë mbashtrimi i mbretreshave. Në qëfar mënyre i bën? Unë i bëj me shpërngulje. Aman. Para se filloj me shpërngulje, bëj planin si Sokoli. Në qarë date do filloj? Shikoj atë si është koha, është me temperaturat larta, me temperaturat ulta. Është koha për shemë për rojitje, se po se është koha e rojitjeve, do më t'i logaritës që edhe me shkujtje në pjekur, gjitha. E fillon me ushqim pasaj. Fillon tre ditë për para se të më në fillosh me shpërngurjen e larva, e duhet të shenë të dyja familjet. Edhe ato që me larva, edhe dado janë. E pasaj vazhdojnë me ushqim, dërsa bletat fekondohet, ajo, mbretresha. E pasi tjetë fekonduar mbretresha, atëre e lematë, në qofë se ka ushqim, në qofë se s'ka vazhdojnë. Kriter për zgjedhjen e këtyre, çfarë ke? Shko, unë kam një mbretresh, nuk i bëj vetëm nga jo, po shumicën nga jo i kam.
se marë edhe në për letricit e tjerë ka marë mbretëresha, më ku ishi koj janë vërtet letricit të mirë, që kanë profesionin 30 vjetë me blejtë e më shumë, që e njojnë blejtë në më thërë në themejle, e njojnë biologjinë, të biologjia është familja, le që tonë këta, biologjia e blejtë dhe thotë familja e blejtë, si përbet nga mashkulli, nga mbretëresha, nga punëtorja, nga këto. Edhe atë mbretëreshën nuk e ndroj asë njerë, ndrojt vejtë. Asë njerë nuk më delë më pak se 8-9 trukë mizaj, o gjdo vitë. Pa e ndruar farë. Do me thënë ti i zjedhë nga to bletë që bënë rojitje naturalë, thuti. Jo, që nuk bënë rojitje ajo. Ajo bënë ndrim pajësorë. Dhe bënë ndrimi pajësorë si shko në 8 pjellje. Atere e bënë ndrimi pajësorë dhe delë mbretëresha tjetër. Vazhdojnë, do me thënë, ajo të sjellë mjaltë, nuk të lepa mjaltë. Unën ajo, bletë kam konstatuar që është më rezistente ndaj varroas. Për shembull, vjetë si shtash, mëzuri Covid-i në fillim të gushtit, ku do filloja me trajtimin kundër varroas. Në atë kohë, jo se pësova do një gjë, po për tonja, ndjenja, do me thënë, vetër ndjenja të plogësht, do me thënë të lodhur, diçka. Po me frymarrje me këto s'kisha problem. Gjithesha më kemë më bile në marë, atje ku e kësha bletët. Shumë bletë më prishën nga to, ndërsa kjo nuk u ra, më thënë, qëndroj i kjo, më thënë, nuk shkoj më pak se 5 rrugëmizë, pare pa, më thënë, nuk e bëra të themë, më thënë, që e bëra me shiringë, nga që për tonja i kam rënë me shiringë, po nuk e bëra me emërsues, me sheqerë. E lash direkt ashtu. Dhe atje e ndjej, do më thënë që pa ishte imi, që nuk e bëra me përqindje më të lartër dhe nuk jodha shërbet. Më në sheqer. Pasaj shikoj, është pastruse, është mjartëse, në më shikoj që është më pak për të pizkuar, është më pak egrë, nuk është egrë, më thënë ka qetësinë, më ka shumë avantaje. Nga joj dhe. Dhe nga këto, që do më thënë, nga një blet, a përsisht, sa merë, do më thënë ti? 12 mbretëresha, bëjtë. 12? Do dhe ke një kriterë që merë 12 mbretëreshën nga një? Po, nga një. Pasaj, pas 3 ditëve e 12 tjera, e 12 tjera, e 12 e tjera, që të mos dështoj të pakten, edhe me ndri, kur t'juve që i bukët atyre familjeve të bletëve, edhe në qose se pranon ajo, pas 3 ditëve kam radhën tjetër, vazhdoj me të tjera, dersa e plotsoj për shemë të gjitha, gjithë parkun, e plotsoj me mbretëresha i vjeçare. Konkluzioni është, gëzim që ti do më thonë mërë nga një mbretëresh, mërë gjithë mbretëreshat e parkun. Jo të gjitha, më kupto, se nuk mund të abështër parkun nga një mbretëresh, se e fut një gjakësi pasaj. Kuptove, do më thonë, marrë dhe nga të tjera, do më thonë të përzjedhur akto në vite. Unë kam 22 vjetë letritës. Edhe në këto 22 vite, kam përpërzjedhjen e disa mbretëreshave që marrë nga dy parqet që kam. Plus, përshem që kam dëshirë si vjetë, përshem ta marrë nga yllit, që kojnë shkodët të marrë një mbretëreshë. Nese do marrë nga tjetër, po që ja vlenë që ta marrë, se unë të marrë mbretëreshë asa duash në për te, po a e ka bëra ju atë përzjedhjen që e kërkoj unë përshem? Mirë, tjetër është kjo problemi se du të amarem, do të thënë atë bukfast, ose tjetëra është tjetër kjo. Unë them, ti është një bletar profesionist si puna juaj, do të thënë, dhe arrini e konkluzion tjetër se që do bësh provat. Do të thënë, kjo është ajo, si ta them unë, treni që ndjek ti, do të thënë, që të zjerësh mbretëreshat, është që ti zjedh 3 koshere, 5 koshere në bletarin të ndë, nga to, merë, me ato kriterë që ke vendosë, mjaltin, pizkimet edhe këto, dhe në këtë fyrë mënyre e përën, do përën, mbretërin, shate e parkut. Po. Do përën, këtë e përën me zhvendosje. E shpëse të po. Shiko, tani, jam një bletar i rikë, do përën, përsej për këtë në grupë, dhe shikoj, do përën, shikoj ty, shikoj Luanin, Luatën, që i bën me rojitje, ki prasysh, dhe njëkje dhe shumë të tjerë, do përën, që njekin disa rrugëzidhje të tjera, dhe du të arri një konkluzion, dhe më thonë,
nga profesor dhe du të një konkluzion, do më thonë që gjitha këto që po i përdorim ne, që po i përdorim ne, dhe marrim një bletë që është dikun një gem dhe e venosim, dhe kur shikojmë që ajo e curia që ka ajo dhe mjalti që na bjena ajo, nuk e di, do më thonë, mund keni arrit një konkluzion tjelë ti, mas 20 e sa viteve. Jo, ajo duhet ta shikosh bijat e saj, asaj mbretreshe, bijat e saj, se si do t'jenë me pizkimin, me mjaltin, me pastrimin, do më thëmë, me sëmundje, do më thëmë, si kalon ajo sëmundjet më lejtë më këto. Do më thëmë, janë bijat ato që shikohen, nuk shikohet e mbretreshe që mervezit, po shikohen bijat, e pasaj përsëri ti seleksionon ato bijat, ato që nuk dalin sakta a jeshin. Shumë e seleksionimi. Pasaj duhet të marrësh edhe nga tash, nga bletëritës janë me përvojë, do të thënë që të marrësh ose ti çosh bletët, un kam dashur që ti çosh bletët te dikush këtu në rrethin e Korçës, që unë nuk e dinja, kur më tha doktor Pullumi, më tha ke menduar shumë mirë, tha, bile ai kur i kanë bërë një takim me gjermanët, ka dalë që ka patur në parkun e ti karni ka pastër fare. Kjo gëzim të më thanë që thotë, quhet kryqëzimi të më thanë. Ti? Kjo të thotë që quhet kryqëzimi të më thanë, të më thanë që bëhet, të më thanë shkëmbimi të më thanë. Po. Apo ju? Gjergji, më falë që pëndëri, në fillim fare duhet mësosh si të seleksionosh. Po. Është shumë e vështirë që të seleksionosh, sepse dakor, ti mund të thuash që kjo koshere është më e mira, është më e forta, është më e urta. Por duhet të dish historikun e asaj koshere, asaj kolonie. Duhet të dish pse ajo është më e urtë, pse është më e... Pra, jo të nisesh nga fakti që tani ajo është më e... Pra, ka shumë faktor. Është shumë e vështirë të bësh seleksionist i mirë. Në qoftë se arrin të bësh seleksionist i mirë, pastaj të tjerat pastaj janë gjëra më të lehta. Shartimi ose transferimi larvave etj. Aty ku je ti, edhe në Shqipëri, nuk besoj se ka problem fekondimi, sepse ti duhet kesh pa tjetër blet afer. Është në Athina ju? Është në Athina, nuk e di. Atër në Athina, për prap, ti duhet kesh bletar afer, apo jo? Po, Sokol, shiko, më kupto drejtë, do më thënë, sepse këtu problemi im nuk është sepse unë jam një bletar profesionist, dhe ajo që unë thjesht jam një bletar që kam disa kosherë për problemin tim, por ajo që shikoj unë këtu, do më thënë në grupë, është sepse se cili flet nga zonat e tia, këto drejtë do më thënë, dhe ajo mënyra se si përdorë se cili, që është në Holland, në Itali, në Greqi, në Shqipëri, në Malzi, në Kosovë, në Macedoni, janë as të ndryshme, si thunë, sa që ato po ti marrësh në vendet ndryshme, nuk kanë vlerë, do më thënë, nuk mund i përdorësh. Kjo dakord, kjo është, jam shumë dakord me ti, jam shumë, po kjo është detyra jote ajo, që të marrësh mën nga ne të tërë dhe të krijosh mënyrën e bletëritjes tënde. Gjergji, unë e thash më përpara që 50% është shkencë që nuk mund ta ndryshojmë asnjë. Vetëm Yudi, më kuptoj drejt, nuk është shkencë. Kjo është ajo baza, më fali Yudi, shiko, kjo nuk është shkencë. Është 50% që ne e anashkalojmë, është ligji i bletës, i bletarisë, që ne nuk e kuptojmë dhe ajo ka jetu me mira vjetë dhe ne mundojmë ta tjetërsojmë, besoj unë. E përfundimin e njeriu të kanë mua, në gjë, se gjithë e thonë këtë ka jetu, po mendimin e njeriu ka jetu. Shiko, edhe mendimin e njeriu ka jetu bleta. Nuk ka jetu vetëm kështu. Yudi, më fale, se shikoj disa video atje nga pyjet e Amazonit ali poshtë, domethënë dhe shikoj se si janë atë në për deg atje dhe ato që kanë çik mosh, ato e dinë se përpara ka pas sa dush blet në përmale. Po. Sot i ketë rolla blet në përmale. I ketë rolla shumë, domethënë. Pra po, mos është problemi, pra këtë du dalon tani, se një gjë ndryshme. Mos është problemi kjo joni që ne ndërhyjmë kaq shumë, sa që gjoj, kuptoj Yudi, kur them, gjoj atë që thot bukfas, do më thonë F1 që thot, dhe ban ajo 300 euro, në kuptoj drejt, do më thonë, kjo 300 euro që ta marrësh ti në Shqipëri,
ka për prodhim një vit, vitin e dytë nuk bëhet fjalë domethënë Shqipërinë që të ketë një njëjtin prodhim. Dhe ato që ti marrësh nga kjo mbretëresh nuk bëhet fjalë domethënë që të jenë asgjysmë asaj. Të janë komercializma, Gjergji, të janë komercializma i kota në bota. Domethënë 100 euro, 50 euro, 300 euro, 500 euro. Pra, këto i ka komercializëm, është komercializëm. Ai që ha, ai që s'ha, domethënë, prandaj këto dallohen ato. Duhet bësh nuk di si më ta shpjegoj tash. Ti nuk mund të thjesht me ndalni me shit fenishat as fedyshat. Bëhet gjithë botën kjo punë. Am kupton? Prandaj bletori do ti përshtatet asaj punës vetë që ka. Po doktor, un shes mama, un blej mama shes mama, por ju them gjithë dhe bëni mamat vetë. Është më mirë me bëvet. Man 10% e parkut është shkruar në shumë libra, jo që unë kam lexuar, 10% e parkut duhet jetë me mbretëresha rojitse. Do më thëmë, ndikon edhe ajo në park, ndikon dhe edhe rojitja. Po, seleksionimi bletëve është gjë e ma e fështirë në bletëri është seleksionimi. Po, normal, Skakir. duhet vite. Do më thëmë, E kam thënë që të bësh seleksionist i mirë duhet të kesh të paktën 30 vite eksperiencë e të paktën 4 vite shkollë në bletari ose diçka të tillë. Sepse duhet ta shohësh gjatë seleksionimit edhe një herë thash, nuk mund të zgjedhësh një kosheri që aty të duket ty për momentin që është më e forta, më e mira, mbas 6 muajsh ai kosheri bie poshtë, po ti ke bërë shartimin nga ai kosheri, më kupton? Pra është shumë e vështirë. Pastaj shartimi edhe rritja e mbretëreshëve janë gjëra të thjeshta mekanike që bë, jo të thjeshta, po janë gjëra mekanike, më kupton? Problemi është zgjedhësh një koshere që të jep ty, sepse e theti që atje në Greqi bletet tua duhet i përshtaten vendin ku je ti. Unë nuk seleksionoj dot bletet tua. Ti duhet ta seleksionosh bletën tënde. Pra as unë, as Gzimi, as Jeri nuk të jep dot këshillën këtë gjë. Aman janë, jo, ato janë këshilla praktike që duhet t'i ndjekë çdo vletar që seleksionimi bëhet në këtë mënyrë. Dhe ato janë strikte, çu bëhet seleksionimi. Pasaj, se është karnika, është ligustika, është ezeza gjermane, është karpatika, kush është anadolika, kush janë, këto janë tjera. Po aman, si ashtu këto janë në vijat të trasha? Nuk po them seleksionimi genetik, po them seleksionimi një koshere në një parkë. Po, duhet vite. Ke park me 100 koshere, nga 10 koshere do shartosh mamat e vitit që do për vitin tjetër, atëherë pse zgjodhe këto 10 koshere? Po pra, ka kaluar vite duhet çon ash, duhet të kesh eksperiencën e duhur, duhet të dish historikun e kosheres. Po, ti ke shënuar, aman çdo gjë merret me shënime, kjo është. Kaç jep kaç kilogram, kjo jep kaç kilogram, kaç kilogram. Gjithë Unë e kuptoj Gjergjen, se si puna Gjergjit janë dhe shumë bletar të ri që presin receta shablone nga ne. Nuk ka receta shablone, na vjen keq. O Sokol, unë ta them realitetin, ke parasysh. Unë nuk se prese në një recetë, absolutisht. Shiko, ta mbaroj fjalën. Nuk është se pres në recetë, sepse nuk shikoj që nuk ka një recetë nga asë njëni që thotë që kjo recetë është aq superiore. Më kupto drejt. Nuk shikoj nga asnjëri që ka një recetë superiore që të më thotë që kjo të mbini mua që ta ndjekim 50% e bletarëve. Por them, jo në Shqipëri, nuk bëhet fjalë në Shqipëri. Unë ta them, domethënë tani e merren çdo shtet tjetër, domethënë. Ktu bëhet fjalë deri në Amerikë që humbin 50% e kosherëve, u ku them tjetër ku duhet që të jetë, nuk ka një recetë magjike, më kupto drejt. Ashtu. Po këtë po them dhe unë. Kjo të më thonë, se cili bletar mbrën një tezë të vetën, thotë që kjo e imja është kjo superiorja, dhe kur vjen puna për bletar i ri nga të rotë edhe më tepër, nga tezat e se cilit, në vendet tjera, por problemi është tu të më thonë, që gjithëm për seleksionimin që bëhet në përparqe, dhe kur vjen puna e seleksionimit është njëri që njek, një rrugë, me shpërngulje një tjetër, me rojitje. Kjo nuk është seleksionim, kjo është mënyrë shtimi. Mos ngatro seleksionimin me mënyrën e shtimit. Sokol, këtu duhet na lloj domethënë se që është baza, domethënë se është kriter, domethënë fillimi, sepse pa mbretëresh nuk ke ble. Jo, ashtu është. Pra, nëse është baza kryesore, nëse ti ke një mbretëresh që rojit
vet dhe mos më thoni që rojitja, do më thonë, marëm bazën, që nuk kontrolohet, tu besoj që jemi gabim. Me diafragmë sot kemi mënyrën, do më thonë, themi 50% njohuria dhe 50% si sa ydhi shkencat. Do më thonë dhe evolimi që bëhet. Pra, në që ose është problemi, do më thonë, që kemi disa bretresha, që i përlojmë ne, dhe nga jo që po shikojmë, do më thonë. Unë shikoj që në bazën, a i që kryon mretresha vetë, mos të më thotë që ka më te përse 25% nga ato mretresha, do më thonë dzirë 100 mretresha dhe ka 25 mretresha që i ka të mira, 75% nuk mundën që të njekin, do më thonë, këtë kriterin që ka 25 që i përlojmë vetë. Nërsa mretreshat, do më thonë, du të na flasin dhe Luani, që njek një tjetër, këto mbretreshat që krijohen vetë, do më thonë, me rojitje, ka një rezultat mbi 50% që janë me një rezultat më të lartë. Unë këtë, do më thonë, gatrohem dikun. Edhe unë e shofë që ti e konfuz, sepse unë nuk po arrit do të kuptoj kush është realisht pytja jote. Kush është realisht ajo që të shqetëson ty, se po shoh që kalon nga një degë në degën tjetër, jo për fajin tënd, jo për fajin tënd. E shoh që je konfuz në atë që do të arrish. Ka teknika bletritje, teknikat e bletritjes mund t'i mësosh nga ne. Secili ka teknikat tona dhe ne i themi, çdo ditë sa herë dalim këtu i themi. Dhe ti pasaj do marrësh teknikën atë teknikë që ti mendon që është mirë për parkun tënd. Teknikë për shembull shtimi të mamave. Pastaj, përveç teknikave janë njohurit e përgjithshme. Njohurit e përgjithshme, baza, si e thashtë dhe që përpar, 50-60% është e njëjtë për gjithë bletarët. Ashtu. Ndryshimi është të ka i 20% që sipër, që varet nga zona ku je, nga lloji bletës që ke, edhe nga qëllimi që i mban bletët. Varet, ca bletari i mban bletët, më kupton, varet shumë. Dhe pastaj, një pjesë tjetër që është pjesa më e madhe e kësaj, është eksperienca. Je ti eksperiencën do e fitosh dan nga dal. Ti mos prit të bëhesh bletar me 30 vite eksperiencë, ta marrësh të eksperiencë në 2 vite. Më vjen keq, në 2 vite, më vjen keq. Nuk do ta marrësh dot. Ne do të ndihmojmë, jo vetëm ty, por të gjithë tjerët, që të kaloni sa më shpejt, por ne nuk ta japim dot eksperiencën 30 vjeçare, që ti ta marrësh në 2 vjet. Kjo është e gjitha. Për mua, unë nuk arrit dot se jam i konfuz në atë që thua. Më vjen keq, mbase jam unë gabim, mbase jam unë gabim. Dakor, mbase për ty jam krejtësisht kundra, më fale. Jo, nuk është punë kundra, nuk është shoh bletari kundra pro. Jam ani dhe për ty dhe noshta dhe për 80% 100% noshta, ke parasysh se nuk është diçka domethënë që të mbrosh një tezë. Mund të jem konfuz domethënë tek kjo sepse nuk arri, në kupto drejt domethënë, dhe ta bëj edhe më të thjesht. Atëherë, më bëj një pyetje, çfarë nuk arrin do të kuptosh? Një pyetje të thjeshtë. Edhe unë do mundohem të shpjegoj. Qofse sa shpjegoj unë do ta shpjegoj ylli. Qofse nuk do ta shpjegoj ylli, do ta shpjegoj Luani. Shumë. Më thuaj një pyetje për një diçka konkrete. Konkrete. Po. Konkrete. Në parkun tënd që të marrësh një analizë ke 20 koshere. Po. Dhe i ndan në dy pjesë. Po. Në dy pjesë. 10 koshere do i arrish ti bësh, domethënë nga ato 10 një ose dy do i bësh për bashkëtrimin me shpërngulje. Po. Okej. Okay. 10 tjera do i lësh që të bësh një rojitje normale. Dhe ti mbledhësh ato. Nëse i mbledh, nëse i mbledh. Nëse shikoj edhe njëherë, një në kuptoj drejt kur flas, domethënë flas. E kuptoj. Flas si amator dhe drejt pyetjen për profesionist. Vazhdo. Një profesionist që merret me të, ai do e din sepse një muaj në vit do mbledhë ato mbledh sepse ai në atë bazohet. Dakor. Në rojitjen normale dhe do i mbledhë. Po. Pra, dhe pyetja ime është konkrete. Po. Pra, kemi 10 mbledh sepse është një kriter, domethënë 10 mbledh është një bazë domethënë e vlefshme. Pa. Kemi 10 mbledh që bëhem me shpërngulje, 10 mbledh që bëhem me rojitje natyrore. Dhe unë arrinë të dhënë, këtu duhet dalë në konkluzionit, që këto dhe ble që bëjnë me rojitje, pa. Natyror, dhe këto me shpërngulje, me përzjedhe që ke bërë ti, pa. Në vitin që vion, pa. Rezultati është, sepse në këto që ke bërë me shpërngulje, 20%, 25% maksimumi që ke bërë ti, këto mbretëreshe janë cilësore. A shikyja është kontaktitet?
Ky është konstatim, dakord, mbaroj pyetjen, se unë do të përgjigjem, mbaroj pyetjen. Dhe kur vjen puna në rojitjen e lirë që bëhet, Lori, arritë do më thonë që këto mbretresha janë më cilësore, rrëth 50%. Po kush e tha, ma, kush e tha? Gjergji, se këta e thash dhe kalon deg më deg, dakord, unë kuptova. Ti tani bëre pyetje, po në të njëtën kohë dhe përgjigjen vetë. Da, përgjigjen. Ashtu, ta shti, unë po përgjigja është e jotja, nuk kontestoj gjë. Unë po gjergjo, atë në po, ha, vazhdo, vazhdo. Vëtë më edhe fundit, unë shikoj do më thanë që thot, Loani, thot që unë gjitha mbretreshat, thot, i kam me rojitje. Shumë bukur, shumë bukur. Luani do të përgjigjet për atë që thot Luani. Shumë bukur. Vazhdo pyetjen. Po. Dhe tjetri thot tani që unë bëj një selekcionim, domethënë tek fënjishi thot sepse ka një rezultat domethënë cilësor. Dhe unë duhet arrit tani që të marr një pyetje konkluzive, arrit domethënë tek kjo që Luani të na thot që mas 2 viteve rezultatet që i ka në rrjedhjet lirë në kuptoj le, domethënë, që mos bëj asgjë. Dhe ti, nëse ti nuk bën shpërngulje, ti nuk bën shpërngulje, domethënë, vitin tjetër dhe i lën me rojitje, cilin nga dy keni rezultate më të larta? Kjo është pyetja. Dakor, pyetja është, atëherë dëgjoj përgjigjen time. Dëgjoj përgjigjen. Një sekond. Kërkon të marrë atë pojën e Luarit që ka kaq kohë që merren atë, ai po marrë me një pyetje. Si mund ta marrë provojën e Luarit ai me një pyetje? Dakor, pra dakor. Kristo. Po, është pyetje. Ai nxorr një konkluzion, ai nxorr një konkluzion. Dgjoj. Gjegji. Pra dalloi që për se vetë rojiti edhe rojiti apo bëri ndrim me ndihmuar apo bëri rojiti. Atëre. Gjegji. Gjergji, ti e mbarove pyetjen tashim të gjo përgjigjen time. Ashtu. E para punës, the diçka që nuk është e vërtet, që 25% e nënave me shartim, e mamave me shartim dalin cilësore. Kjo nuk është e vërtet. Në proporcion me totalen, them, fale. Kur themi përqind, është gjithmonë proporcion me totalen. Kur themi përqind, do të thotë është gjithmonë mas relative. Pra e relativizojmë me totalen. Ashtu. Kjo që the nuk është e vërtet. Tani, është e vërtetuar shkencërisht që mamat me rojitje janë fiziologikisht më të mira se mamat e shartuara. Por, mamat e rojitjes ne nuk ja dim pastërtin genetike. Ashtu. Nuk e dim cilë pra është si pun bigjozi, nuk e di si do dali. Ashtu. Tani, Luani ka zgjedhur atë metodë pune, sepse ajo i leverdis, dhe ajo është i kënaqur me atë metodë pune. Unë nuk mund t'ja lejoj dot vetes të merre me rojitje. Pse? Sepse unë nuk... Luani do flasi për veten, kuptoj. Dakor, pra, edhe unë po të them. Mamat e shartuara kanë avantajin e parë, që cilësisht dali shumë të mira. Më kupton, cilësisht dani shumë të mira. Ti i ke zgjedhur nga kolonitë që i ke seleksionuar, pra ti ke vënë në punë përvojën tënde gjatë seleksionimit, dhe ajo që ti është me, ti genetikisht i di nga vinë ato. Ti e di shumë mirë se si do sillen fënjishe, sepse ja di se si është sjellur e jema F0. Pra, konstatimet që ti bëre në pyetjen tënde, se nuk ishte pyetje, ishte konstatim, janë një çik të gabuara. Edhe unë, në qoftë se do të shof që një F0 imja rojit, dhe unë e kap atë fënjishin që rojitin nga F0 imja, jam i bindur që mbretresha do jetë top quality, cilësia më e mirë. Por, e di se pse i di kosheren nga rojiti, dhe ajo zvëncoj tër procesin mekanik që unë shartova. Më kupton apo jo? Ndërsa, në qoftë se ti do nisesh që kjo blet rojiti, sepse edhe rojitja ka ato pra pas skenat ka arsyet e veta, mund të rojisi se është smur, mund të rojisi se është blet që rojit shumë, është racë e tillë që rojit shumë, mund të rojisi se ka një problem brenda në koshere, ka lloj-lloj gjëra që ti nuk i di. Prandaj, edhe njëherë ti duhet të përcaktosh mënyrën tënde të bletritjes sipas interesit tënd. Mua nuk më lëvërdis me rojitje.
pik. Nuk më leve, nuk e bëj dot. Gjergji. Po, urdhra. Shef ato, ke monitorit. Kjo është rruga drejt mbretërisë quhet, ose mbretreshës, quhet si thuash. Ka, janë të shpjeguara gjitha mënyrat se si mund bësh me transplant, me larva, me kornizë, me gjitha mënyrat, i shpjegon shumë detajisht, dhe në fund, kanë ardhur në përfundim, se gjitha këto mbretresha të krijuara, ndesh po deshe me transplant, me kornizë, me dush, gjitha mënyrat e mundshme, janë përafërsisht të ngjashme me mbretreshat e rojitjes ose naturalet. Kanan është përfundim, nuk është se e them unë, se e bëj unë, unë e bëj se kam njeriu që mund të mirët me to, ka kohën, se është në pension, është babai që mirët me punë, dhe prandaj e bëj se. Po ti isham punë edhe unë si... O Luan, Luan. Si gjithë, si sokoj, urno. Luan, të bëj një pyetje. Ti preferon nga të gjitha bletët që këti në parë, do në supozojmë ato më të dopta dhe ato të mesme dhe ato të mirat, ti e atë rojtjet nga gjitha këto e quen të njëjtë, je i knaqë me gjitha ato që rojtësin? Më falë, kush një sekund. Nuk e di kush flet, por ta gara... Ta gara... Nuk e shrof, se më ka hik... Istoja, E dëgjova pyetjen, Luan. E dëgjova pyetjen, ta garantoj një gjë që bletët e dopta nuk do rojisin asnjëherë. Edhe po ta quajmë rojisje, po deshëm ta quajmë rojisje, ajo do dalin nga kosherja, do ikin, do praktis kosherën, se ajo atë nuk e quajmë rojisjen. Rojisje për mua rojitje është kur mëma e para 3 vjetës, ajo e vitit kaluar nuk përrojis këtë vit, ajo e para 3 vjetët do liroj kosherën dhe brenda do ketë dhe 18, 20, 25, gjërë 27 i kam numruar vetë, 27 që i buqe, për mua ato janë rojitje, jo ato që praktisin kosherën. Okej, po, një bletar i rim nuk është në gjëndet të daloj, të abidalimin. Një bletar... Të shenë sta... Ne nuk po them këtë gjë që kush kontrollon ani, më thalë, kush kush kupton, më kupton i drejt. Është tjetër se cili kush kupton. Ne po dalim në konkluzion që arrim bën gjitha këto modifikime, domethën, dhe arrim në fund që vitin tjetër nuk don, domethën, ajo mbretresh që del nga një rojitje lirë, që del, domethën, siç thot Luani, vitin tjetër, po ta marrësh nga këto bletë që janë as rezultat, nuk pret që të dali, do më thonë, që mos dali dimërin, do më thonë, nga ajo si mbretresh. Jo, nuk ka të bëja, Gjergja. Unë kam të vit, gjerëm tani, tre humbje. Dy janë mbretresha që kam blerë në dyqane bletarie, dhe një është nga të mijat, arsyen me 95% e di, këtë të fundit nuk kam marrë rezultatet akoma. Gjergji, një pyetje do bëj. Ti ul pikët. Gjergji, një pyetje do të bëj. Ti shkon te parku jote i bletëve çdo ditë? Pra ti mund ta menaxhosh dot në rritjen, sepse ti ta menaxhosh rritjen duhet të shkosh çdo ditë në periudhën e rritjeve. Që të kapësh rritjet, kupton? Sepse edhe rritja është humbje për ty. Hum për blet. Ashtu. Tani, në qofë si... Apo, vazhdo. Më bërë një pyti, ta këtë i përgjishim. Apo, ke, du më thënë pyti, mund për pyti. Jo, unë për pyti, ti më përgjish. Po. Ti, profesionin jotë, është vetëm bletaria? Jo, unë punoj 8 orë në ditë në një pun tjetër. Bravo. Si që punoj edhe unë? Po. Në kuptë të drejtë. Atere, po. Shiko, në kuptë të drejtë, du më thënë. Kur bëhet fjalë, do më thënë, për një mekanizm që është si bleta, do më thënë, një gjëgja, është një konkluzion tjetër, do më thënë, është tjetër, do më thënë, ajo profesioni që një kemi ne të orashi, dhe ne e bëjmë këtë, do më thënë, flasim si unë, si tjetëri, do më thënë, për një diçka, do më thënë, që kemi pasion dhe lexojmë, kemi me shumë ma vullnet se sa punën nështë që bëjmë, në kuptë drejtë, ma me pasion se punën, sepse e kemi në tre breza, për shumë,
ngen bletarin, është tjetër kjo, domethënë edhe nuk do të thotë gjë absolutisht sepse nuk është një hori kjo, domethënë nëse nuk lexon dhe nuk shkon ben domethënë mendime me secilin dhe me mos u shprënda se këtë e kam problem, nuk arrit dot të kap esencën e sa që do thua se shprëndaj shumë. Vazhdoj përgjigjen pyetjes time. Te kjo që thua ti. Dhe arrin domethënë te kjo që po themi ne, që te këto bretresha që janë, sepse për mua është baza, ose nuk kuptoj absolutisht asgjë, ose për mua domethënë unë dogoris gjën më kryesore. Jo, më nuk është problemi se nuk kupton ti absolutisht asgjë. Problemi është që unë shoh që je confused në disa gjëra shumë të thjeshta. Ti do mbash ato blet që të interesojnë ty. Unë po mbaj këto blet sepse nuk blet që nuk rojisin, është raca që nuk rojit, sepse më intereson të mbaj blet që nuk rojisin. Sepse në parkun e bletëve shkoj vetëm një ditë shtunë. Jo, Sokol, më fal, domethën. Gjergji, një ndër gjërat domethën që unë gjej domethën që një blet nuk rojit, domethën që është thuti që ti heq genin e rojitjes në blet. Po, më po, është vërtet. Jo e kam heq, e kam bërë të fjetur. Bukfasti fëxero nuk rojit. A mund t'ju ndërhyj sa për një sqarim? Vazhdo Endrit. Mosha ju jap përgjigje të dyve, domethënë. Po. Ne kemi një park bletësh dhe kemi 20 copa aty dhe kemi një bletë që ka filluar të japi shenjat edhe do të rojisi, domethënë nga gjysma e Marsit apo nga fundi i Marsit. Kjo pa? Është bletë neve të cilën nuk do ta marrim për pasardhse. Se kjo e ka genin e rojitjes. Asht. Në qoftë se kemi në këtë park 20 bletë dhe kemi 18 bletë të tjera, të cilat kanë ardhur në afsh, janë gjusë, janë të fuqishme, janë me 8-9 rrugë pjellje, janë aty ku s'ma mo, dhe ku lota nuk ka ardhë ende, dhe për shkak të këtij instikti që ato kanë përveç zhvillim që e kanë pasur në miliona vite që janë në tokë, ato do të rrisin. Këto bletë neve mund i marrim, mund i shfrytëzojmë për pasardhse, dhe këto nuk e kanë genin e rojitjes. E kupton ndryshimin, Gjergj? E ngatrove më shumë duket. E turbullove më shumë kokat e dëzhjaj. Ai turbullove më shumë ai dëzhj. Bletë heroit kur është nafsh, kur vjen aty ku s'mban më. Po i drejta them edhe më shkurt. Ta them edhe më shkurt, që ti bjem domethënë. Ajo bletë që ka ardhur më herët, mor e ke kontrolluar që nuk është mbretresha 3 vjeçare. Jo, mos i hymë të tyne, e kemi gjithë... Kaloj në dek tjetër, tash. Po ta marrës një shembu, po ta marrës një shembu... Kaloj të monitorimi, jo. Jo, se po të tu si kaloj në dek tjetër, tash. Po ta marrës një shembu, dhe një park me 20 copë, i ke të gjitha njësoj, i ke futur të gjitha njësoj në dimër, edhe të kanë dalë po thuj se të aty të gjitha njësoj. Ajo e para, që rojit, para të tjerave nuk të duhet geni asaj, ama ato të tjerat që janë fuqishme dhe janë zhvilluar para se të vijë kullota kryesore, ato do rrisin me se s'bën, nëse ti nuk bën diçka. Por ato nëse rrisin ti mund t'i marrësh mbretreshat e tyre se janë absolutisht më të mira. Gjergji, urdhë. Gjergji, një sekond. Un kap edhe i lë trojisi, por arri që me 90% të kontrolloj rojisin. Do thot ke unë rojisin ato blet, 90% ato blet që unë i lë për trojitur. Mund më kaloj ndo një, sepse... Tani, më fale, o Luan, sepse po ashtë edhe Erjoni këtu që po... Sepse më duke si kur e monopolizum fjallën. Nuk e monopolizum. Erjoni është i lirë, mund të flasi kur doj. Unë po të cikoj. Se me 90% unë kontrolloj rojitjen. Ajo 10% që është një hapësirë që mund t'iki. Njoh bletët e di se kur ato që thaën driti për ta vërtetuar, unë njoh bletët që kam, e di kur ato don të kenë më shumë hapësirë, po se bëra me kohë, i ke bërë. Nuk e ndalon dot më aty. Mund ta ndalosh se i merr ato unë kur më duan mbretresha marr kornizat me çibuke dhe i fus nxeri eliminojnë mbretreshën që nuk është në rregull, fus si buqet dhe dalin mbretreshat e reja. Përndryshe, rojitja mund të kontrollohet ashtu si e shpjegoi Endriti me 90% e kontrollon kur të duash.
Erioni është i lirë, mund të tregoj që farë të dojë. Po duhet të hapi mikrofonin që dhe me Erioni. Atë nuk mund të bëj unë. Po djanin. Po. E problemi është në rrasë që farë do të bësh, në rrasë do të jetosh me Bletën, apo e ke për pasion. Se si shtotë me rojitje për shumë naturale, ti nuk mund të jetosh me Bletën. Paktën, për mendimin tim, sa kam parë, sa kam lexuar, se të gjithë që shesin mbretëreshat, paktën në Francë, ku kam dëgjuar, nuk del njëri të thotë që unë shes mbretëresha që rojitin, se nuk të vin njëri të t'i bler ato. Këto janë jashtë, do më këto i që nga seleksionimi, jo vetëm ku jam unë, po të gjithë, do më niset, radhe parë niset nga koloni që është shumë e urtë, një koloni që është e egrë, edhe si kur të prodhojnë 100 kile, nuk niset asnjë seleksionus të paktën për aqë sa kam parë unë, sa kam lexuar, nuk niset njeri nga kolonia që vjen të ha kamerën kur vetë filmon të aty mbi koshere. Erion. E dyta, rojitja është e dyta që nuk niset njeri nga rojitja, pra sa kam parë unë, nuk ma edhe njeri poshtë. E treta, tjetë prodhuse, tjetë higjenike, do mënë të... Po mos propolizoj shumë, ka shumë faktorë. Po në rast se nuk ke një stacion fekondimi, do më ka shumë gjëra, do më që të bësh seleksionim është se edhe Sokoli që thot me 20 koshere, më fal Sokol, po nuk bën do seleksionim të midfield me 20 koshere. Që të bësh seleksionim do të nisesh nga më shumë, do më që të midfield të. Jo, unë seleksionimin tim unë e bëj tek vetëm tek ato F0 që kam të ati vitim, kupton? Pra, unë zakonisht kam 4F0 gjdo vit. Dhe nga to 4F0 shof, seleksionoj kush 2 nga to kush jenë më të mirat. Por unë nuk e mbaj vetëm për seleksionist. Jo, nuk ta gjepë kam fali, për seleksionim është e vështire dhe do shumë koloni. Ne kemi 300F0 dhe nga to 300 nëzirim vetëm nga 10 sop nëzirim që nëzirim larva pas 3 vjetësht. Ato 10 të dalin do në që merën për seleksionim, do është... Erion, mos nga tro seleksionimin me rojitjen. Po jo, në me kam fjallin që të duash të jetosh me Bletën, thash, unë nuk mund të nisesh me Bletë që rojitin, se nuk jeton do të duash të jetosh me Bletën. Nuk është ideja me imblev Bletët në për dega pëjme shëpuri dhe jëtë. Ata të parë mos e merë pastaj këto tjertë, kur janë gjitha nafsh, do nisin që bugët, meri që bugët kërëndarë. Jo, ne këtu kemi Bletë që mbajnë, gjithë verën mbajnë që bugën në koshere e nuk rojitin. E gjenë gjithë verën me që bugën nuk rojit. Erion, unë i baj Bletë, i kam Bletë në nësë, unë i kam... Pse përna shumë, bujarë, pse përndorë në shumë? Unë i baj Bletë... Nuk ka logika e që thua, se ti e ketë që bukën si i për e burë dhe ketë diafragmën edhe është më ma poshë, nësi nga të bukët të një. Diafragma është e vendosur edhe lartë janë katët. Rastë ti kryon apsirë lartë, ajo në banë që e prish që bukën, ti vendos katë dytë dhe ajo nuk rojit asë njërë. Kjo nuk të ndohë, në bletë që rojitin ajo, po e ka njësur ethet e rojitjes, ajo rojit. Jo, ndërprejnë ethet, të ka lidhë. Unë në eksperiencën time, në qofë se një fënjish i hynë ethet e rojitjes, unë e ndaj, sepse e di shumë mirë që qëfar do lojgjeje që të bëjt të parandoloj të rojisit, do dështoj. Jo, Sokol. Unë e ndaj. Sa që bukë poshtë, e mbajnë gjithë beharin që bukë, në rrasë ti kryonë vend si për që i ve një katë, një makazin në lartë, ajo mund të mbajnë që bukë në atë. Edhe nuk gretë që i bukë të dytë, e pisha të ngretë të dytë edhe nuk rëjë. Nuk e të gjithë, jo, Erion, më falë. Po pra se jetë hapsirë, pra jetë hapsirë. Në të se, që të e ti për që i bukët, ajo, po të sjedhi Bletën nga 2-3 kile në ditë. Po nuk më dozë në Bletën, po sjedhi nga 2-3 kile në ditë. Jo do e shkëpusin, po do e presin me thika, jo, rëjitjen. Si ti? Po që se të sjedhi Bletën. Po që se të sjedhë Bletën nga 2 kile, 3 kile në ditë. Qëtë, nektarë. E. Edhe, atërë do rrisë më shumë. Atërë, këtë e ke gabim. Sa më shumë. Atërë, sa më... Fluksi nektarit është një parakusht që e pjek kolonin për rojitje. Edhe unë po themë, në qofë se një fënjish... se F0-t nuk rojisin kur, pa e zëmë, se në qofë se një fënjish për gabimin tim që nuk i dhash hapsir, do më rojisi, ka kryuar që buqe,
edhe po t'ja prish ato qibuqe unë dhe t'jap t'i vë një arkë tjetër sipër, ajo ka hyrë në ethet e rojitjes, do më rojisi. Pra unë më mjetë... Pra... Sokol, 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 nuk është në shumë se janë bjërë qënë, Sokol. Ajo, e po i vure magazinë në natë, ajo e prish qibuqe vetë. Këtë anë në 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 nga që e kam fik dritën dhe thjesht për gjë dhe nuk e kam hap kamerën. Po. Ngushtimi rojit kur bleta kur futet nethet e rojitjes do të kesh parasysh diçka nuk është në momentin më të mirë të ushqimit. Ka raste që rojitja shtyret edhe nga mungesa ushqimit. Bravo. Ngushtimi. Po ajo quhet rojitje, ajo defekta është ti të gjë ajo pastaj ajo. Ajo më të dalë si shtaj zotria. Sa ka ndal bletët jashtë, mbretëresha me pak bletë jashtë, ajo e lëshon koshere dhe kur duka ushim, dhe ose, o ti, Rion, duroj sekunda, ajo është, nuk është rojitje, ajo është praktisje, që thuti. Por, në gjitha bletarit, ose në gjitha vendet e Europës, njihet, kur mungesa ushimit, vjen në një moment që bleta është në pjellet plot, e shtyn ethet e rojitjes. Pra e fut bletën ethet e rojitjes. Puna jo pastaj. Elvis, dëgjoj. Elvis edhe Indrit. Dy kushtet kryesore që një koshere të rojisë janë dy gjëra. Është pala prit. Rojitja kosheres vjen nga bllokimi i hojeve të pjellës, qoftë me pjellje, qoftë me polen dhe bletë. Kjo është rojitje për arsye hapësire. Po të flas. Dy arsyet fiziologjike të rojitjes janë disbalanca, bletë reja dhe bletë vjetra. Në qoftë se kolonia do ketë më shumë bletë reja, pra raporti bletë re, bletë vjetër, atëherë koloniat ka tendencën të shkojnë në rojitje, por kjo disbalanca rrihet vetëm në pikun e nektarit. Ashtu. Prandaj pikut e nektarit. Jo, base. Unë e di, para, di çka për para, nuk ka bo asnjëherë vaki që bleta të rojistit mes kullotës kryesore apo më pas. Nuk bo vaki, asnjëherë. Për këtë nuk jam i sigurt. Për këtë nuk jam i sigurt. Por di, është instinkti asaj që të siguroj vazhdimsinë duke qenë se e paraprin ardhjen e nektarit më pas. Po gjithmonë rojit para ardhjes së kullotës kryesore, gjithmonë. Edhe është vërtetë ajo që the, domethënë, balanca e mizës së re, mizës së vjetër, ngushtia po vjen para nektarit. Ngushtia nuk është rojitje fiziologjike, ngushtia është kushtet. Më kupton? Kushtet më së kulpo, pse rojit bleta? Pse rojit? Po kjo pra është sepse kushtet pra, se po tjetë në izgavr shpelle, nuk rojit ajo. Si së rëjtë ka bleta, vla? Ajo të më natën e mirë unë, e ylli mirë, natën e mirë ylli. Si në rëjtë, ore rojtja është cikl natural i bletës, po mos rëjtë të bleta, si do shtoj bleta? Po cikl natural, për kur vjen? Si do shtoj bleta më rëbërë? Ose kërë, vjen kura i boshli, ku ato hojet janë të konsumume, atëhere del bleta. Jo më buqë, që po flet me hojë të konsumumin, që fëse bleta do... Të konsumumin nga pjellë nga këto, pra kur mushën, ato atëherë ajo ndahet. Pse s'ndahet bleta në shkurt ty, pse s'ndahet në gusht me që gjeka cikl? Sepse në gusht nuk ka nektar fare njerë, absolutisht. Divizi. Këtu ka bletë këto, bletët e zeza, quen bletët e zeza franceze, edhe rojit 5 erë, ajo është në 4 korniza mizë edhe rojit 5 erë, se ka instikt. Po ka, pa tjetër që instikti, unë e shkujt edhe që parkë, se nuk po futesha me zërë. Janë disa cilësi që përzjedhen të kbletët për që duhet shtore. Pra, të ketë një shumica e kërkon që të ketë instiktin e rojitjes të ullët. Sa më të ullët, po? Sepse është në një moment, ajo, ti e ke bo me 2 kate, ose me 3 kate, ose me 4 kate për t'ju dhe për sokullin që të kuptoni, dhe ajo të rojit. Për ju është humje, jo për ju, për këtë do bletarë, kur të rojit në atë lojkohen. Nuk e mbi këshyrë zotat e pasaj, ajo është... Zgjidhen cilësit tjera, që për mu, unë rëndis rezistencën të dytën. Pra, në bas agresivitetit, për mu vjen rezistencën ndaj smundjeve, apo
Pastaj. Po ma thuaj burr si ka mundësi të jetë një bletë rezistente ndaj smundjeve kur është sigur mizat që na shmendin verës. Ekziston kjo? Nuk janë ashtu doan. Nuk është se janë. Po nisë deri nga për seleksionin imbra nga bletegra, ta kanë thënë që para 4-5 javësh një këtë. Nëse ngjom bleta egër i bën është rezistente ndaj çdo gjëje. Kurse një bletë nuk e kam lexuar këtë ndonjëherë. Po e kanë dhënë tamun, oj. Jo. Po pse nuk seleksionojnë këta nga bletë egra atëre? Po sepse nuk ka shumë rreziqe më rën, por do të dish diçka që bletë afrikane nuk pyet për smundje. Pa mot me shpirtin. Ne nuk kemi taft ta mbajmë ato, jo, se për shpirtë e kisha mush komplet baldush, ku nëse fshat tu që maj bletë ato e kisha mush me ato, po i merrm qaf njerëzit. Rion. Po buja. Po. E din ti që çdo bletë është të pajisur me thumb. Po. Se ti e the më herët, u referohem mua aty që the se si. Jo, jo. Apo sa ti ka video për ditë, ka video çdo ditë aty as. Po mund pse sulmon telefonin? E di pse sulmon telefonin? Se kur ta thuash një gjë, du të kesh edhe përgjigjen. Përse të sulmon telefonin? Më thuaj ti. Nga valët. Po jo, kjo po e thot. Po tregoj më agresive, bujar, është agresive. Ka agresivitet. Po vendos edhe ti telefonin tek ajo bleta që ke ti. Shiko. Vendos edhe ti telefonin tek ajo bleta tashmë. Bujar, ti vrasësh 23 bletë, nuk ngrihet një bletë të lartë të sulmoj. Jo, po vendos edhe ti telefonin do shohësh. Po telefonin ta le gjithë ditën ta le aty mbi koshën. Do më thonë aty nuk kemi të bëjmë me bletë neve. Sa jo e ka humbur busullën aty. Shiko, këto janë njëra tjera. Shikoj me qarë punojnë njëzit e qarë... Po ka humbur aty. Por që e nivojit e në antenët bletës? Qarë antena ke verën? Antena që i kanë kohë. Nuk e di unë këtë... Du të adi se i bletarë. Du të adi se i bletarë.